falenderoj për... Shumë mirë, na duhet... Desha ta vendos dhe unë në rekord, po një sekond vetëm. Okej, përshëndetje të gjithëve edhe një herë, ju falenderoj shumë për kohën tuaj të çmuar që i keni dedikuar këtij simpoziumi online, të organizuar nga disa shoqata shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fillimisht më lejoni të prezantohem, unë jam Elira Çanga dhe ndihem e nderuar që sot jam në rolin e moderatores në këtë simpozium, bashkë me kolegët e mi nga shoqata të njohura shqiptare që janë themeluar dhe e zhvillojnë aktivitetin e tyre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do t'ju prezantojmë hap pas hapi të gjithë folësit kryesor të këtij eventi shumë interesant. Unë vetë jam gazetare, studiuse e medias dhe tashi doktorante në Universitetin Shtetëror të Arizonës në fushën e gazetarisë dhe komunikimit. Mirë po këtu përfaqësoj edhe Qendrën Qytetare Shqiptare të Arizonës ose Shkollën Shqipe të Arizonës. Tema në fakt është shumë interesante, po në të vërtetë nuk mjaftojnë disa orë apo një ditë për të folur apo për ta eksploruar të gjitha ato. Mirë po në këtë orë të simpoziumit të sotëm, ne do të përpiqemi që të sjellim në këtë platformë diskutimi disa nga pikpamjet kryesore, analizat, punimet shkencore të studiusëve shqiptar dhe tuaj lidhur me rënjët tona në temën a janë shqiptarët pasardhës të pellashkëve. Përpara se të nisim me prezantimin e fjalëve dhe studiuesve të shquar në këtë simpozium, dëshiroj të theksoj se ky event i rëndësishëm dhe me shumë vlerë është organizuar nga këto shoqata. Qendra Kulturore Shqiptare Shqiponja Arizonës, përfaqësuar nga profesor Arben Lasku, zoti Flori Mëmeri dhe zonja Djelza Hoti Shkodra. Fondacioni për trashëgiminë shqiptare me qendër në Tampa Bay, Florida, përfaqësuar nga doktor Ardian Kraja, të cilin e pash pak më parë, na është bashkuar. Komuniteti shqiptar në Illinois, i përfaqësuar nga zoti Genci Arifi dhe zoti Bjondi Dervishi, përshëndetje. Organizata shqiptaro-amerikane në jugperëndim të Floridës, e përfaqësuar nga zonja Eni Xhoxhi dhe zoti Gentian Puro. Dhe në fund, po jo më pak e rëndësishme, shoqata shqiptaro-amerikane e grave të Arizonës, si dhe Qendra Qytetare Shqiptare Shkolla Shqipe Arizonës, e përfaqësuar nga zonja Elonia Lasku dhe nga unë vetë. Përpara se të nisim, do doja të ndaja me ju disa rregulla të themi të shtëpisë të këtij forumi ku jemi mbledhur sot ose të këtij eventi. Fillimisht, fjalimet do të mbahen nga të ftuarit në këtë simpozium në gjuhën shqipe, në rastin e profesorit Brian Joseph në gjuhën angleze dhe prezantimet më pas do të jenë në gjuhën angleze në rastin e tij në gjuhën shqipe, sipas një rendi të cilin ju e keni në ftesën që keni marrë për eventin. Unë do t'ju lutesha të qëndrojmë kohë së përcaktuar për secilin prezantim në mënyrë që të ketë kohë mjaftueshëm për të gjithë studiuesit. Pyetjet që mund të lindin, më falni, ju ftojmë që t'i dërgoni në chat dhe përgjigjet do të vijojnë po aty, në mënyrë që koha që kemi përcaktuar të përdoret sa më vlefshëm nga ne të gjithë. Ka pyetje të cilat pa dyshim nuk do shterohen në këtë forum, në këtë event, dhe ne do të vazhdojmë të japim përgjigje sigurisht nga të ftuarit e sotëm edhe nëpërmjet emailit. Së fundmi ju lutem të vendosni mikrofonat në mute në momentet që nuk do të flisni, në mënyrë që të mos ketë probleme teknike apo ndërhyrje të tjera, dhe të mbajmë kamerat të ndezura për të siguruar interaktivitetin e këtij forumi, po jam e sigurt që këtë ne po e bëjmë tashmë. Edhe tani them ta nisim këtë forum që mezi e kemi pritur të gjithë. Për ta hapur simpoziumin kemi nderin të kemi mes nesh profesor Matthew Arëf, doktor i qytetërimit dhe antikitetit në Universitetin e Sorbonës në Francë. Kërkimi shkencor i tij ka lidhje me pellashkët, origjinën e qytetërimit grek dhe pasardhësitë e shqiptarëve të sotëm. We are very honored to have here in this symposium and to open this symposium now with a presentation of Professor Matthew Arëf, Distinguished Doctor of Philosophy in Civilization and Antiquity, University of Sorbonne, France. Topic will be Pelasgians, Origin of Greek Civilization and Ancestor of the Albanians. Profesor Arben Lasku do të lexoj punimin e profesor Matthew Arëf në vijim. Fjalash për ju, zoti Lasku. Faleminderit Elira, dhe siç e tham, unë do të lexoj punimin e profesor Matthew Arëf. Qytetërimi helen është mashtrimi më i madh në historinë e lashtë, uzurpimi dhe përvetësimi i qytetërimit pellashk. Profesor Matthew Arëf nga Universiteti i Sorbonës, Paris. Pika themelore të pandryshueshme, të pashmangshme dhe të pamohueshme janë më parë sipas përfundimeve të studimeve dhe kërkimeve të mia. Teza ime konsiston në vërtetimin, provat, argumentet dhe referencat mbështetëse se
qytetërimi Pellask u uzurpua dhe u manipulua nga pushtuesit helen të Pellazgjisë. Pas shekullit të 8 para erës sonë, pas një periudhe ku nuk dim absolutisht asgjë, epoka e errët, vitet 1200-800 para erës sonë, e cila ka qëndruar plotësisht e heshtur, ku nuk kemi as më të voglin provë për ekzistencën e helenëve. Ky është mashtrimi më i madh në historinë e njerëzimit. Këta pushtues helen bëjnë gjithçka për të eliminuar gjurmën më të vogël të këtij qytetërimi, të uzurpuar dhe të monopolizuar. Ato krijuan një përmbytje atë të Deukalionit që shkatërroi gjoja gjithçka që ekzistonte më parë. Qytetërimin Pellask dhe djali i tij Helen u bë themeluesi i një qytetërimi të ri që u quajt qytetërimi helen. E gjithë historia e Greqisë është e mbushur me këto lloj gënjeshtrash, manipulime, shpikjesh paqartësisht dhe modifikimesh të ndryshme, të krijuara për të shërbyer interesave të këtyre pushtuesve të ri. Sipas të gjithë autorëve antik dhe sipas të gjitha studimeve të mia, dëshmive dhe argumentave që mbështesin pohimet, Pellaskët ishin populli i parë para helen europian i njohur dhe paraardhësit e qytetërimit helen, dhe jo stërgjyshit e pushtuesve helen. Autor antik në thonjza na kanë lënë tregues të vlefshëm, madje të përmbledhur, të cilët dëshmojnë rolin e rëndësishëm të luajtur nga Pellaskët në konstituimin dhe përhapjen e qytetërimit, kulturës, gjuhës dhe të ashtu quajturës mitologji greke. Iliada dhe Odiseja ishin poema epike të traditës gojore pellaske, të cilat u transkriptuan në gjuhën greke në zhvillim, të ndikuar fort nga pellazgjishja e lashtë, nga logografët helen të ndihmuar nga Pellaskët dygjues të helenizuar. Zeusi në Iliad nuk ishte mbret grek, por mbret Pellask dhe Dodonas. Pellaskët quheshin hujnor, pra pasi ishin pasardhës të mbretit dhe të zotit Pellask. Në Iliad tregohet se ekzistonte një gjuhë e perëndive, që ishte ajo e Pellaskëve, dhe një gjuhë e njerëzve, që ishte ajo e helenëve. Mbretërit e parë të Athinës ishin me origjinë egjiptiane, Herodoti, dhe udhëheqësit ose mbretit Lacedemonas spartan ishin me origjinë feniko-semite, dhe Pelopsi, themeluesi i Peloponezit, ishte me origjinë asiriane, Tuqididi. Të gjitha këto i gjejmë te shumë autorë të lashtë, duke përfshirë Hekateun e Miletit, Melanikos i Lesbosis, Herodoti, autorë tragjike Skili, Sofokliu dhe Euripidi, si dhe autorë të tjerë jo më pak të famshëm. E gjithë kjo është e rrësuar nga shumë autorë modern që e rrësuan më tej historinë e Greqisë. Helenët, Lacedemonët, Spartanët, Dorianët dhe Ilirët, emra të vonshëm, nuk përmenden në Iliad, poem para helene dhe pellaske. Herodoti dhe autorë të tjerë të lashtë, duke përfshirë Diodorin e Sicilisë, pohojnë se udhëheqësit Dorian, Perseu, Herakleu, Poseidonis dhe mbretërit e Athinës ishin me origjinë egjiptiane, duke përfshirë dhe Sekropsin nga nomi i Saisit në deltën e Nilit. Mikenasit. Ata që ne i quaj Mikenas, vitet 1650-1200, nuk janë helen grek, sepse nuk kemi asnjë provë për ekzistencën e helenëve para shekullit të 8 para Krishtit. Këta Mikenas janë para helen dhe prandaj quhen Pellask. Ky gabim i dukshëm është për shkak të një gabimi nga ana e pseudo-arkeologut Gjerman Heinrich Schliemann. Gjatë gërmimeve të tij arkeologjike në qytetin e Mikenës në Argolis, emri i marrë nga qyteti e Argosit, bastion Pellask, të cilin ai ja atribuoi një qytetërimi hipotetik Miken, ndërsa në gjithë autorët e lashtë dihet vetëm emri i qytetit Miken në Argolis, dhe i vetmi qytetërim paralel që ata i njihnin ishte ai Pellaskëve. Që gabimi i Schliemannit, të gjithë helenistët, pas gabimit të Schliemannit, të gjithë helenistët, arkeologët, historianët prehistorik, gjuhëtarët, janë pajtuar verbërisht dhe kanë pranuar ekzistencën e këtij qytetërimi, ndërsa helenët u shfaqen realisht vetëm në shekullin e 8 para Krishtit. Pas 4 shekujsh të errët, kur nuk gjejmë asnjë provë për të vërtetuar ekzistencën e helenëve në këtë periudhë shumë të largët kohore. Lineari B, ashtu quajtur lineari B, Mikenas, u shfaq në Knossos të Kretës, rreth vitit 1375 para erës sonë. Nuk mund të jetë me origjinë helene, pasi nuk kemi asnjë provë për ekzistencën e helenëve në këtë datë hershme.
paraardhësit e vetëm të helenëve dhe jo stërgjyshit e tyre ishin Pellazgët, sipas të gjithë autorëve të lashtë, duke përfshirë Herodotin dhe Tukididin dhe shumë të tjerë. Alfabeti i ashtu quajtur i alfabeti grek është sipas Herodotit me origjinë fenikase që Kadmusi dhe Gefirianët e futën në Greqi, ndërsa Diodori i Sicilis pohon se që në fillim ky alfabet quhej shkronjat pellazike dhe se nuk ishin fenikasit që e kishin shpikur. Diodori shton se ata shërbyen vetëm si transmetues, do me thënë ata u amorën pellazëve të Kretës, të cilët fenikasit i kthyen në Feniki, dhe më pas i sollën në Greqi në Beoti. Ky alfabet u shfaq vetëm në shekullin e 8 para Krishtit. Shembuj më të vjetër të këtij shkrimi ishin ato të kupës e Nestorit, e zbuluar në Pitekuses, sot ishulli Iskja, dhe mbishkrimi Dipilon, nekropolin në veriperëndim të Athinës. Specialistët i datojnë këto dy mbishkrime afërsisht rreth vitit 740 para erëson. Por ky alfabet nuk u përdor rregullisht deri në mesin e shekullit të 6 para erëson, me botimin e poemave epike Iliada dhe Odisea nga Pisistrati dhe djali i tij Hiparki. Lufta e Trojës 1193-1183 ndoshta para erëson. Nuk është ajo që ne mendonim, është matematikani Erastostenes, ai që është krijuesi i kësaj date dhe sidomos nga tregtari i historisë dhe kronologjisë greke. Kjo luftë e rrëfyer në Iliad është ajo që u zhvillua në një datë të largët midis dy kundërshtarëve nga i njëjti grup etnik, Pellazgët, për akte piraterie, përleshje, rrëmbime, hegemonie ose hakmarrje. Helenët nga fundi i shekullit të 8 gjatë pushtimit të Trojës së lashtë e quajtën atë Ilion. Gjatë pushtimit të Azisë së vogël, rreth viteve 700-680 para erëson, lufta e lashtë e Trojës pellazge u modifikua, manipulua dhe u zëvendësua nga lufta helene e Ilionit kundër pellazëve të Azisë së vogël, veri perëndimore. Pra Troja pellazike u kthye në Ilionin grek. Fillimet e qytetërimit grek, ngjarje që u shfaqen me ardhjen e pushtuesve helen pas shekullit të 8 para erëson. Duhet theksuar një fakt domethënës. Sipas arkeologëve, popullsia e Atikës u rrit ndjeshëm midis viteve 800-750 para Krishtit. Mbretëria u zëvendësua nga tirania, shfaqja e hyjnive të reja të panjohura për Homerin, duke përfshirë Dionisin. Lëvizjet e kolonizimit do të kishin filluar rreth viteve 775 para erëson, drejt deteve perëndimore, Korkyra dhe Italia, dhe rreth 700-680 para erëson drejt brigjeve të Azisë së vogël dhe detit të Zi. Kjo është koha e krijimit të rrugëve të famshme tregtare, emporia dhe kolonive, apoikoi. Praktika e djegjes zëvendëson atë të varrimit të veçantë të Mikenasve pellazg para helen. Qytetërimi i hekurit zëvendëson atë të bronzit. Homeri në poezitë e tij citon shpesh hekurin, ndërsa Mikenasit, pellazgët para helen nuk ishin në dijeni të përdorimit të zakonshëm të këtij metali. Në të vërtetë, përdorimi i hekurit në Europë shfaqet pas shekullit të 8, koha e Homerit kur u transkriptuan poemat në gjuhën greke. Shfaqja e shkrimit alfabetik në fillim të shekullit të 8, por ajo përhap realisht vetëm nga fundi i shekullit të 7 dhe sidomos më pas në shekullin e 6 me botimin e parë të Iliadës dhe Odises nën tiraninë e Pisistratit, 600-527 para Krishtit. Poezitë epike rrjedhin nga një traditë gojore para helene, domethënë pellazge, të rikuperuar, monopolizuar, i punuar dhe të përshtatur nga helenët me vizionin e tyre si pushtues të rinj. Ndërtimi i tempujve me gur filloi rreth shekullit të 7, ndërsa tempujt e lashtë, Heraja e Argosit dhe Olimpia, u ndërtuan mbi një nënshtresë tullash të thara me kolonada druri. Tempujt ndërtuar me gur u shfaqen vetëm me helenët, të frymëzuar nga egjiptianët. Naosi, një formë shenjtërore, nuk i paraprin fundit të shekullit të 7. Stilet arkitekturore shfaqen fillimisht me dorianët, spartanët me origjinë egjiptiane në shekullin e 7, stili dorik, më pas me jonët në shekullin e 6, stili jonik, dhe në fund me stilin korinthik në shekullin e 5.
Është rreth vitit 725 para Krishtit që fillon arti orientalizues. Arti arkitekturor dornik i ngjan shumë kolonave të caktuara egjiptiane, nekropolit i Beni Hasan, tempulli i Karnakut, tempulli i Hatshepsutit. Kur them këtu Dorian, kjo nuk do të thot populli autokton që ishte pelazg, i nënshtruar helenëve, por udhëheqësit apo mbreti spontan, që përfunduan të marrin emrin e popullit pelazg, dorët. Nga fjala dorë, do me thënë krapune, që ishin asimiluar dhe nënshtruar, që nuk dolën nga trojët e tyre stërgjyshore. Stili gjeometrik është i kohës së qeramikës. Kulmi i tij është rreth viteve 770-750 para erëson, Dipilon Lefkadia. Festimi i lojrave të para olimpike filloi në vitet 776 para erëson, e cila duhet vonuar ndoshta me 60 vjet, dhe lojrave pitiane në 582 para erëson. Panathenaenat u themeluan në 566 para erëson. Tek Homeri nuk ka festa të tilla. Do me thënë, është ngjarje e vonshme. Një art i ri luftarak u zhvillua në Greqi me shfaqjen e hoplitëve, armatimeve të tyre të reja dhe një formë të re të luftimit falanga. Poliset shfaqen sipas disa autorëve në shekullin e 8 dhe sipas të tjerëve në shekullin e 6 para erëson. E drejta e shtetësisë nuk ishte vendosur përfundimisht në Athinë para shekullit të 6. Tionia shfaqet bashkë me polisët. Kjo është një shoqatë fetare ose konfederate vendosur në afërsi të një foltore. Më e rëndësishme ishte ajo e Delfit, tipike helene. Epoka e artë e Greqisë fillon në shekullin e 5 nën Perikliun. Nga studimi dhe analizat e thelluara të legjendave, miteve dhe teksteve të lashta rezulton se gjithçka që ka të bëjë me shenjtoren e Delfit, as Homeri dhe as Hesiodi nuk e kanë cituar, sepse pelazgët njihnin vetëm Pito dhe Dodonën. Krijimi i saj nuk shkon përtej shekull 8 para Krishtit. Më në fund, gjithçka që lidhet me Poseidonin në Iliada e shmbrojtësi i Akejve dhe Danajve, lidhet me atë që paraqitet si një prejardhje libofenikase. Spartanët, Herakliu, mbretit e Athinës. Gjithë këto pohime vërtetojnë pa kundërshtim që qytetërimi helen u shfaq vetëm pas shekullit të 8. Iliro Pelaz. Nga shumë të dhëna bie dakord për shfaqjen e vonshme të ilirëve, i cili nuk citohet në Iliad, si dhe ai helenëve, leqedemonasve spartan të quajtur Dorian. Shfaqja e të cilëve është e vonshme, do me thënë pasardhjes të pushtuesve helen. Para se gjithashtu, pikërisht me pushtimin e dy bastioneve të fundit të pelazgëve, ishujve Lemnos dhe Lesbos nga strategu Miltiades. 555-489 para Krishtit, emri pelazg filloi të zbehej dhe të zhduket përfundimisht në shekullin e 6 ose 5 para erës 3. 3 dëshmi të tjera konfirmojnë datën shoqëruese. Së pari ajo e pushtimit të Miltiadit, si dhe citimet e emrit ilir nga historianët e parë helen, Hekateu i Miletit, Herodoti dhe poeti Pindari. Pikërisht në këtë kohë u shfaqi emri ilir, sepse pjesa e tjetër e pelazgëve, duke ikur nga asimilimi i hapësirës së re të krijuar nga pushtesit helen, ata shkuan dhe u strehuan në veri të Greqisë me të afërmit e tyre të shumt, fiset pelazgë, secili fis e quajtën vetëm me emrin e tij dhe jo ilir, të cilët nuk u quajtën kurrë ilir, por ekskluzivisht popull i lirë, do me thënë i pavarur, sidomos së pari nga helenët dhe më vonë nga romakët, pas pushtimeve të tyre në vitin 168 para erëson. Të një pjesë të popullatës dhe të trojëve pelazgë në bregun lindor të Adriatikut, që u quajt më vonë provinca romake Iliria proprie dicti. Prej andej emri ilir u përhap dhe u përdor kudo, që nga ajo kohë të gjithë historianët, arkeologët, gjuhëtarë të huaj dhe shqiptar, duke e rrësuar përfundimisht emrin e pelazgëve, i cituan ilire si ilire, gjithçka që kishte të bënte me antikitetin pelazg. Ja si u bë lëmsh kjo histori e lashtë e qytetërimit pelazg,
e uzurpuar nga helenët. Faleminderit. Shumë faleminderit profesorit Matthew Arëf për këtë prezantim, edhe faleminderit profesor Lasku për leximin e materialit gjithashtu. Mirë po, me qënë se e kemi këtu profesor Arëf, unë do doja të përfitonim nga rasti dhe ta pyesja nëse dëshiron të përshëndes këtë simpozium, nëse dëshiron të thot pak fjalë lidhur me të. Nuk e di nëse më dëgjon profesor Arëf. Dëgjoj mirë, jo. Unë desha t'ju ftoj që të përshëndesni këtë simpozium. Po, faleminderit shumë. Ne dëgjuam prezantimin tuaj dhe ishte shumë interesant, por me qënë se kemi një personalitet si ju të pranishëm këtu, mendova që do t'ishim të gjithë interesuar të thoshit dy fjalë për këtë simpozium në përgjithësi. Po, mirë, me gjithë qef. Ju ndjekim, dëshironi të thoni diçka lidhur me simpoziumin? Nuk dëgjoj mirë. Po, mirë. Kom një problem me veshën e majtë, e gjatë. E kuptoj. Atëre, profesor Matthew Arëf, shumë faleminderit për prezantimin tuaj, vërtet shumë interesant, jo vetëm për ata që janë studius të fushës, por edhe për ata që e dëgjojnë për herë të parë këtë. Sinqerisht shumë faleminderit. Ndërkohë, po vijojmë edhe pastaj në vazhdimsi do të mund të rikthehemi prap bisedave, por unë do doja të vazhdoni me prezantimin e folësit të dytë në këtë simpozium. Kemi kënaqësinë të kemi këtu me ne profesor Brian Joseph, profesor i nderuar nga Universiteti Ohio's dhe qendrës Kenneth E. Naylor për lingvistikë slave, i cili do të mbajë në vijim referatin me temë fjala shqiptare gjuha në kontekstin europian dhe atë indo-europian. It is a great pleasure to have here with us the distinguished professor of linguistics at the Kenneth E. Naylor South Slavic Linguistics at the Ohio State University. Sorry for that, Professor Brian Joseph. I hope I've said it right. Yes, that was fine. So your presentation will focus on the Albanian word gjuha in the European and Indo-European context. We are all waiting to hear more about that, so the floor is yours. Great. Thank you very much. I'm Falender. I will speak in English, but my slides are in Albanian, so it's the reverse of what Professor Mateo Aref's talk was. Let me share my screen. And okay, can everyone see? Yes? Yes, we Yes, can see that. perfect. Okay. Thank you for this opportunity to speak. My theme today is the multiple meanings of the Albanian word gjuha and their origins. I will not relate this in any way to Pelasgians, so this is not exactly on point for the theme of the symposium. But I hope that my scientific linguistic methodology that will be on display in my presentation will shed some light on how one might proceed with historical linguistic analysis more generally. On the one hand, the word gjuha refers to the body part in our mouth, and on the other hand, it refers to the system of communication in which that body part is so significantly involved. I am interested here in how that polysemy, these multiple meanings, fits into the broader European context, and beyond that, into a broader Indo-European context. The multiple meanings of the word gjuha can be seen as well in several languages of Europe that belong, like Albanian, to the Indo-European language family, hence my title, invoking both Europe and Indo-European. I will use the English glosses tongue and language to differentiate when needed between the different meanings of gjuha that I am focusing on. And for me, as is usual in historical linguistics, the term Proto-Indo-European
will refer to the original language that the Indo-European, various Indo-European languages like Albanian, like Greek, like Latin, like Sanskrit, and others have derived from. So various Indo-European languages show the use of the word for tongue as the word for language also. So in Greek, we have glossa used both ways, or in both meanings. Latin, lingua, English tongue, Old Slavic, jazyku, Tocharian, a kantu, Lithuanian, liežuvis, and Latvian, mele. In the Anatolian languages, we find that Hittite has the word lala for tongue, but also for speech, and especially bad speech, but not for language per se, not this reference to the abstract system of communication. However, another Anatolian language, hieroglyphic Luvian, has lalati or lalanti for language, and that's a derivative of the word for tongue, lali. The Latin, Germanic, Slavic, and Tocharian forms, and others that I did not show here, are true cognate forms. That means they derive from a common source. Though the reconstruction of that Proto-Indo-European common source from which these words developed in these languages is a difficult, offers a difficult situation. For instance, did it start with a D, as would be needed to explain the forms that we find in German, such as English tongue with a T? And if so, then the Lithuanian form seems to belong with them too, even though it seems to have been reshaped by influence from the verb to lick, ležu. And the Latin form, lingua, may show the same development involving influence also from the verb to lick, lingere in Latin. Though for Latin, there are other possible explanations of the appearance of the L in the beginning of the word, because there are other cases where D interchanges with L somewhat sporadically, as in the word odor, meaning smell, that whereas the verb related to that has an L, oleo, to smell. Alternatively, we can ask whether the Proto-Indo-European form perhaps started with something more complex. For instance, the Albanian gye or glye that we find at the beginning of the word for tongue and language, as well as the Greek glossa shown here, may point to a Proto-Indo-European reconstruction with the word initial DL, because there is other evidence that connects DL to a development to GL. For instance, the word for sweet in Greek, glucus, if we compare it with Latin dulcis, we see evidence for a D and an L in the root of the word. Similarly, the Albanian word gjat for long, which in dialect forms is gliat with an L, suggests if it belongs with the Greek form dolichos for long with a D and an L, gives us some evidence in these three words then for a development from DL to GL, y in Albanian and GL in Greek. So the onset, the beginning of the word for tongue or language in Proto-Indo-European may have been more complex. It is a combination of consonants rather than just a single consonant. But my interest today is not so much in the form of this word in Proto-Indo-European, but rather in its semantics, with the body part tongue and the communication system language being expressed by the same word. There are various Indo-European languages in which the
tongue, the word for tongue and the word for language are not the same word. Here are some of the words that mean language, but mean only that and not tongue as well. So in Old Irish, berla, which is either a derivative of the root ber, meaning to speak, that we see in the Macedonian word zbor for speech, or word, I should say. Whereas modern Irish has the form teanga for tongue, which is presumably a borrowing from English. Or else berla could be a metathesis, a switching of the sounds in the middle of the word from the word belra, meaning lips, since lips are also involved in the production of language. In Lithuanian, we have also kalba, in Latvian, valvoda. Sanskrit has bhasha from the root bol, which we see in the Serbian word berboljiti, to chatter. And whereas the word for the body part in Sanskrit is jihwa, which may somehow belong with the words that I mentioned earlier, which have that meaning, though it's a complicated development. In Ukrainian shows mova from the verb to speak, which has cognate forms, related forms in West Slavic. So these are Indo-European languages where tongue and language are not expressed by the same word. A little bit more on terminology, I will refer to languages that have the polysemy, the multiple meanings of tongue and language with the same word, as tongue languages. And those that do not have the polysemy, do not have the same word for tongue and language, as non-tongue languages. So with this terminology and this background in mind, we can turn to my key question today, which is what to reconstruct historically as the semantics of this form. In particular, was Proto-Indo-European a tongue or a non-tongue language? Moreover, then, is Albanian archaic in this regard in having polysemy, having multiple meanings for this word? That is, if Proto-Indo-European was a tongue language, or was Proto-Indo-European a non-tongue language, so that the Albanian polysemy, the Albanian multiple meanings, would be an innovation, one that it has undertaken together with other languages, such as Greek, Latin, and Slavic? That's the alternative question. So we have these two different possible accounts of what was going on with the development of the meaning of these words. The widespread occurrence of language as tongue would make reconstructing Proto-Indo-European as a tongue language seem quite straightforward. Albanian would then be retentive, conservative, archaic, we might say, in this regard, as would Greek and Latin and Slavic also. So that would mean that the Baltic, that is the Lithuanian and Latvian tongue and language forms, would presumably be historically prior to the non-tongue forms, even if the non-tongue forms were driving out the tongue forms. But the dialectology of the non-tongue Indo-European languages might suggest that Proto-Indo-European was, in fact, a non-tongue language. There are two interpretations that point in this direction. First, the non-tongue languages appear in peripheral areas within the Indo-European geographical scope. In Celtic, that is to say, in Old Irish, at the western limit of the family, and in Indo-Iranian, in Sanskrit especially, at the eastern limit. And that kind of distribution with occurrences in peripheral areas only is often a clue to an archaism based on the principles of linguistic geography that Matteo Bartoli proposed in the 19th century. The tongue languages would thus constitute an innovative core and
Tocharian would form part of that core, aligning with the Western languages, as in other respects. And the Baltic and Slavic tongue forms would be part of the innovative core, along with Albanian, Greek, and Latin. Or else they could represent independent innovations based on a natural connection between the body part involved in the production of language and the concept of language itself. And this is actually a reasonable explanation if the Baltic tongue forms are secondary and thus later developments, as has been suggested by some scholars, and the Slavic tongue forms are also innovative too, it would mean that Balto-Slavic would align with the Indo-Iranian form as a non-tongue language based on what we saw in Sanskrit. And that grouping of Balto-Slavic with Indo-Iranian would accord with other ways in which these two branches of the family have been thought to form a larger grouping, subgrouping within Indo-European more broadly, namely the so-called Satem innovations, merging two different types of consonants in the back, produced in the back of the mouth, the labial, and, I'm sorry, the velar and the labiovelar, and the fricative outcomes of the more central palatal consonants of the language, as well as other developments. There would be no reason to privilege the tongue languages as a basis for Proto-Indo-European reconstruction. They could all have developed the connection on their own, just as in this interpretation, part of Balto-Slavic did as well. Further, Proto-Indo-European might show language, the word, as deriving from a verb speak, as in Sanskrit and as in Lithuanian, maybe Irish. Albanian and Slavic would then be innovative, moving away from the original Balto-Slavic situation seen still in Baltic. And it's interesting that the verbs used in each of these languages have related forms, cognate forms in Slavic. Might Slavic then have started with a word for language like one of them? It's possible. If that's the case, if Proto-Indo-European was a non-tongue language, then how might Albanian and the other tongue languages, that is to say Slavic, Greek, and Latin, have gotten their tongue forms? How might they have developed this multiple meaning for the word for tongue? There are two possibilities here. The body part, the communication system, the connection between the body part and the communication system may be a natural, I'm sorry, I may have missed, there we go, I'm sorry, I missed the slide. May have been a natural, maybe a natural connection, because it is found in many non-Indo-European languages, such as Finnish with kieli, Georgian with ena, Turkish with dil, and the African language Luganda with olulimi. And moreover, the tongue is involved in the production of language, so Albanian as well as Slavic, and for that matter, any language, could really develop this connection on its own naturally. It is independently of one another. However, given that at least some early Slavs were in contact with two groups of speakers in the Balkans that do have the tongue and language connection, and that even have it with cognate material, that is related material, namely Albanian and Greek, with the Juha and Lyuha in Albanian and glossa in Greek, one has to wonder if the tongue language connection in Slavic is due to Greek or even Albanian influence, perhaps a South Slavic, sorry about that. I want to make sure that wasn't a message to me to finish up. I'm getting there. Perhaps it was a South Slavic form that filtered into the rest of Slavic, or else is due to contact at an early enough stage to be part of common Slavic. Perhaps informative here, although with potential problems, is the intriguing convergence on at least one technical term involving organs of speech, and thus related to language, between Greek and Slavic, namely the term for palate, the upper part of the mouth, Greek uraniskos and Russian nyobo. The Greek form is a diminutive with the suffix iskos that we see in
the word paidiskos for a little child. It's a diminutive of the word uranos, meaning sky or heaven, just as the Russian form is related to Indo-European words for sky or heavenly objects, such as Hittite nepish for sky, Greek nephos for cloud. Russian here has nebo, sky or heaven, which, however, is a borrowing from the Old Church Slavonic, the oldest Slavic that we have records of. So that both of them draw on a metaphorical connection of the natural or external sky above us with sky, that is to say, the ceiling or upper part of the internal or corporal mouth. The Greek usage dates to Hellenistic times. The 2nd century AD is an early attestation that we have of it. And admittedly, the connection seems a rather natural one. So each language could have innovated this on its own, even if a conceptual borrowing from Greek into Slavic, it may have been more in the realm of anatomy, the early Greek usage, and medicine than anything language related per se. But it's suggestive and a very interesting possible parallel to one interpretation of the development of tongue language connections. Let me mention also one further dimension to the distinction between tongue and non-tongue languages. Whatever we decide about the reconstruction, the connection or the lack thereof is a reflection of an early linguistic or language ideology, that is to say, the collective beliefs that ordinary speakers hold about their language, its structure, its history, and its use as they perceive it, and more broadly about language in general. At issue here would be that language as tongue characterizes language in terms of its visible means of production, whereas language as speech characterizes language in terms of its most obvious product or output modality. In either case, the reconstruction for Proto-Indo-European and the polysemy, the multiple meanings that we see in the various languages discussed here, would be a reflection of a folk taxonomy, showing a view of what language is, not the way linguistic scientists might view it, but the way ordinary speakers might view it. And Albanian would be part of this reflection. So by way of conclusion, let me say that we ask the question again, was Albanian a tongue or a non-tongue language originally? The answer is not clear, but it is clear that Albanian fits in with a large number of members of the Indo-European family in having the multiple meanings, the polysemy of Gjuhë. And in this regard, too, it fits in with a number of the languages of Europe. Thank you. Shumë falenderoj. Dear Professor Joseph, thank you so much for this presentation on only one word, but actually opens a world of further interest on the topic. Very valuable contribution. Thank you so much. Thank you. Në vijim, do doja të ftoja zonjën Eva Brinja, studiuese e etnokulturës shqiptare e cila do të flasë për një temë kaq interesante, domosdoshmërinë e lingvistikës akademike. Si dhe më pas do të prezantoj një tjetër profesor të nderuar, Nikostillos, i cili vjen nga bota akademike në Gjermani. It is now time for the introduction of the ethnocultural researcher from Albania, Mrs. Eva Brinja, who will focus in her presentation on the necessity of linguistic academy. She will also introduce later the distinguished professor Nikostillos, coming from German academic world. And so, Ms. Brinja, the floor is yours now. Nuk e di dëgjohem mirë? Dëgjoj shumë mirë, po. Bukur. Atëherë falenderoj dhe parafolsit, jam shumë e nderuar që marr fjalën mbas dy deputuesve të tillë. Po i bie shumë shkurt sepse kam shumë pak minuta në dispozicion. Unë jam studiuse e etnokulturës quhet, por esenca ime është sepse unë merrem me zbërtimin psikanalist të çdo artefakti që më del përpara. Kjo do të thotë nuk kam kufizime në shkencat e përdorur. Sigurisht, si thua në albanologji që jam futur, jo vetëm kam konstatuar, por edhe shfrytzuar, siç mund ta them ndryshe, 3 shkolla tashmë të mirë formuara dhe prandaj këtu do t'i prezantoja si një domosdoshmëri për ne shqiptarët të bërë një investim për një akademi lingvistike ku 3 shtyllat bazë, duke futur këtu dhe të gjithë studiusat e tjerë që kanë kontributet e tyre në mënyrë shumë të rëndësishme sigurisht.
Unë do të veçoja për përdorimin që veti bëj dhe kuptimin që ka marrë Pitrozhein për fillesën e gjuhës, se çfarë është fjala në fund. Nikosillon dhe agrondali. Do t'jap shumë shkurt thelbin e secili. Pitrozheini është zbulusi në periudhën e zhvillimit të lingvistikës moderne, që vjen në fillim të shekullit të 20 me Lacan Saussure, që merreshin me lidhjen e fjalës me psikën e njeriu. Pitrozheini gjeti që fjala e përdorur nga njeriu kudo në planet është një krijim dhe një mit i dhënë mbi një botkupim hynor, me një botkupim shumë të thellë. Kjo është arsyeja që në gjuhën, në fjalë, tek fjala, gjendet shumë informacion. Dhe duke veçuar këtu gjuhën shqipe dhe duke i rënë shumë shkurt, domethënë se Zheri ka dhënë shumë karakteristika të gjuhës shqipe që e bën të rëndësishme krahas gjuhëve të tjera, duke i ndihmuar ato në procesin e etimologjimit, por për mua e rëndësishme është informacioni që ka brenda fjalës. Për shembull në grupimet e grupeve semantike që ka bërë Zheri, të cilat ne i kemi zhvilluar, mund t'i zhvilloj kushdo, unë kam bërë një të tillë te libri Tezat, tezën e tretë, kam bërë pikërisht zbërtimin e një grupi semantik të 3 fjalëve, ta tregoj pak më poshtë, por ajo që jep në thelb Zheri dhe për të cilën pastaj e ka ngritur në një nivel shumë të lartë vërtetimin e kësaj të vërtetë që gjua e dhën është jo thjesht një etiketë mbi sendin, por është dhënë mbi një botkupim shumë të gjerë, shumë të thellë, të cilat shkencat e sotme tani po shkojnë. Tani kur ky informacion që ka kaq i rëndësishëm dhe ekziston brenda gjuhës, pra gjuha nuk është diçka që është krijuar nga njeriu, është e dhënë. Dhe kjo sugjeron tek neve që gjuha duhet volumtuar dhe duhet lexuar, është një bibliotekë e pa lexuar ende. Po marr disa shembuj nga Zheri këtu. Shkaling është lëndë, po shkaling është lëndë e shpjegon vetëm fizika kuantike. Do me thënë me 2 fjalë, ling dhe land, ne e dim që kush merret me lingvistikën, zanoria bie dhe bashkëtingëllorët përbëjnë të njëjtën fjalë. Pra me të njëjtën fjalë kush prehet fenomeni i linjes dhe i ekzistencës së materjes. Me këto lloj procesi merret vetëm fizika kuantike. Vazhdojmë në poshtë. Çfarë shihet veç shihet. Pra me të njëjtën fjalë ne kemi 2 fenomene, shihet me fshes, në shihet mbrapa, pra nuk zhduket. Fizika kuantike thot përsëri që në asnjë gjë nuk thjesht transformohet. Vazhdojmë më tej. S'ka matje pa të met, thot shqipja, por është parimi i bazë i fizikës kuantike, që nuk ka matje të saj. Vazhdojmë në tej, vetëm e mbara është e mbar. Mbar, ne i themi mbar bota, mbar gjithçka ku përfshihet gjithçka. Dhe po këtë fjalë mbar ne e përdorim dhe në përditshmen tonë që është i mbar. Pra e përdorim me kuptime të ndryshme, por në thelb ka të bëjë me ato që është gjithçka që është krijuesi, që është nishi. Tjetër, pjesa është e pisës sepse është pjesë, është part e asaj të mbarës, që është e gjithë përfshirë. Dhe më interesantja që ka marrë këtu si shembull është qendra qendron. Shqipja e ka me të njëjtën fjalë. Domethënë qendra që është krijuesi nuk zhduket asnjëherë. Çfarë krijohet nën qendër, nën krijuesin, merr forma të ndryshme, transformohet, ama kthehet prapë te krijuesi. Qendra qendron. Pra të vërteta kaq të mëdha që shkencët e sotme po i zbulojmë, është fizika kuantike, është vektorologjia, filozofia moderne. Në fakt, këto informacione ne i kemi brenda gjuhës. Dhe pikërisht te gjuha shqipe. Kjo është vlera e Pitrozheit që neve na sugjeron që shqipja jo pa arsye është tek fillesa dhe për këtë arsye bart vlera të cilat vlejnë për individin, për shoqërinë, për të gjithë. Sa vim në një moment të dytë mbas kësaj që kemi Nikosillon. Nikosillon për mua është sot për sot shkolla që duhet vjelur nga të gjithë. Jemi tek periudha para helene, para romake, që në gjithë mesdheun ne gjejmë arkitekte pafund që janë me shkrime, me alfabete nga më të ndryshme, shpesh të palexuara.
Pikërisht stilo me një punë do të thoja unë të peshuar, të pamatur, na ka sjell me metodikën e tij mënyrën se si të ndajmë gërmat nga dyshe, treshe, si lexohen, se si të ndajmë alfabetet e çdo lokaliteti dhe nër lokaliteti sa i përket dialekteve gjuhësore. Po ndërkohë ai ka dhe një informacion shumë të gjerë në lidhje me personazhet mitologjik, me historinë e tyre, me simbolikën që ato i shoqërojnë gjatë pasqyrimeve figurative dhe më falni që s'kam kaluar slajtin dhe më falni që dhe shkas nga leximi që mund t'i bëhet, preferoha të flas lishëm, domethënë. Pra, stilo unë mendoj që është i vlefshëm si shkollë për të gjithë lingvistët e periudhave para helene dhe para romake. Në prezantimin e mëposhëm do japim një rast konkret. Së periudhës helenike romake, neve kemi krijimin e gjuhëve evropiane, ku është Agron Dalipaj, që përsëri na sjell një shkollë, një metodik. Ai ka zbërthyer dhe na ka dhënë neve një, mos gabojmë, vita 12 mekanizma qetur, se si transformohet fjala nga ajo e parë dhe arsye që janë bërë këto gjuhë të reja. Nëse zbatohen këto metodikat e Dalipat, ne dalim prapë tek origjina, tek fjala e parë. Arsye duke i gjetur këto tre shkolla si të përdorshme për të kuptuar fenomenin kur unë e marr në shqyrtim si studiuse, mendoj që kjo është një vlerë për të gjithë. Prandaj dhe e referova këtë si ide që tashmë e kemi të mundur që ne shqiptarët të ngrejmë një akademi lingvistike ku t'i ofrojmë leximin e historisë, leximin e shumë informacioneve që janë brenda gjuhës, gjuhës shqipe. Ky ishte prezantimi për parën që dua të thoja. Faleminderit. Faleminderit zonja Brinja. Nuk e di nëse kemi një prezantim tjetër nga profesor Nikostilos, apo Po bëj një konkretizim të Mund ta ngreni një pak prezantimi. zërin, Eva? Pak më Po, më shumë? dëgjoni tani? Ju dëgjojmë pak më të ngritur. Faleminderit. Nuk e di, dëgjojmë? Po. Jemi në rastin e gjetjes së një pllakate, siç e shikoni, kjo është gjetur në Bylis të Shqipërisë, në zonat në territorin shqiptar, dhe në momentin e gjetjes gjithmonë kanë vraptuar për të cituar që është romake apo helene. Këto dy terma përdoren shumë lirshëm nga persona që mbajnë atë tagrin që e din këtë gjë. Në fakt që në momentin e parë që e shikon, kjo ka Eva duhet të nxjerrni më fal, Eva duhet të nxjerrni një PowerPoint tjetër, se është akoma i juaj. Po kjo është, një minutë, kjo është e dyta. Ku jemi? Duhet të zgjedhësh, duhet të stopësh sharing dhe të nici. Nuk e kam share, më fal. Jo, akoma. Ja. Tashi po që mund të filloni, yeah. You can start sharing again. Po. Okay. Jemi në rregull? Po. Rregull. Yes. Sot merr një zbërthim po shpalosim këtu shkollën e Nikostilos. Kjo është një pllakat e gjetur në Bylis, e përcaktuar nga arkeologët si e shekullit të dytë para mbas Krishtit, dhe problemi lindin pyetjet si lexohet, cila është përmbajtja, cila është mënyra se si lexohet, çfarë shkrimi është. Që në momentin e parë ne mund të shikojmë që kjo nuk është as alfabet romak, latin, dhe as alfabet grek, i njohur si grek. Sigurisht që
siç e thash edhe pak më përpara, pa pasur aparatin shkencor të Nikos Tillos, të cilin nuk këtu e kam paraqitur në PowerPoint. Ai na mundson, domethënë, për të zbërthyer gërma 2, 3 para Helene të padëshiftuara deri tani, gërmat e evoluara të periudhave të ndryshme bizantine deri në shekullin e 19, sepse për hir të së vërtetës, që para periudhave helene romake, shtete kanë pasur në traditën e tyre që kanë pasur alfabetin e tyre. Dhe në trembën shqiptare, kjo traditë ka vazhduar deri në shekullin e 19. Tani që kanë nxjerrë një festë për festën e alfabetit, është një gabim kaq i madh ku përdoret që është bërë festë kombëtare ajo. Nuk thuhet që është festa e unifikimit të alfabeteve, sepse shqipja për hir të vërtetës asnjëherë nuk ka pushuar së shkruarit. Te kjo pllakat, për shembull, që në momentin e parë e shikojmë gërmën e parë, që është një A double, dhe fjala Venus këtu që na ofron, keni pak më poshtë një pasqyrë etruske, ku këtu lart kemi fjalën pikërisht Venus që na afrohet me fjalën Venus të pllakatës së Bylisit, ose kjo gërma këtu që afrohet me këtë gërmën këtu që është e njëjtë tek pasqyra etruske. Sigurisht unë nuk do të merrem këtu me zbërtimin që i ka bërë gërm për gërm dhe fjalë për fjalë Stillua, pasi dua të dal thjesht sepse gjatë zbërtimit të Stillos dalin jashtëzakonisht vlera, unë do të marr vetëm njërin nga vlerat për të pranishme. Po praktikisht mbas zbërtimit dhe zbërtimi është gjithë libri, ai është shumë skrupuloz, edhe i lodhshëm mund të themi, por nuk vles, po ju jap një rast konkret, një herë kishte ndeshur fjalën hije, edhe ka bërë një vit faqe zbërtim që ka të bëj, duhet të ketë bëj me fjalën nën. Dhe i them, o Niko, fjalën hije, edhe sot e kësaj dite në krajinën e mamas time i thon nënës. Po është fjalë dialektikore, por ai është kaq skrupuloz sa që ndjek shumë pulsira për të zbërthyer që kjo gërm artikulohet shumë. Kjo fjalë është kështu. Që kështu, gjithë kjo është libri. Dhe fjalia është Cecilia e Venusit të Madh 6, vajza e paralindur, e shumë e lartësuar prej Dionisit, sy pluhur, krijuar gjatë 20 viteve, me sytë e verbër, që na la tingujt akustik apo që la muzikën. Pra, kemi të bëjmë me Cecilia, kush është Cecilia? Me Venusin, kush është Venusi? Dionisi, sytë e verbër, tinguj akustik, çfarë janë këto karakteristika? Në fakt, këto kanë të bëjnë të gjitha kush e njeh personazhet pellazik, karakteristikat me të cilat ato shoqërohen, kemi të bëjmë me një dedikim që i bëhet një prej hyneshave më të rëndësishme të kulturës pellazike, që është ose Shën Pellazia, ose Shën Selena, ose Shën Cecilia, cilën e gjejmë të pasqyruar në shumë artefakte duke filluar që nga kulturat para helene, në ato kulturat helene dhe në kulturat kristiane. Pra, kjo gjithmonë është e shoqëruar, siç e tham, ku e kemi në periudhën para helene, e shohim sepse e gjejmë Cecilia, Selena, Isos, Pellazia, Thallasa, që ka të bëjë me detin Shtata, që është mbretëresha e 7 mionëve, Irini, Katerini, është perëndeshëm me shumë emërtesë. Po si unifikohen që është e njëjta, sepse shoqërohet gjithmonë me të njëjtat simbolikë. Tu e kemi me hënën ndiko, kemi edhe me atë velën e anijeve me vela. Gjithashtu dhe kjo statuje e bronzit në Itali, në muzeun shekulli parë para Krishtit, me po të njëjtat karakteristika, po ashtu këtu e kemi në muzeun e Vatikanit, e shkruar greko-romake, thohet aty Selena ose Luna, që shikoni me karakteristikën prapë të velave në anije. Tu e kemi në një mozaik në Jordani, është shkruar me gërma greke dhe është përëndesha që lidh qiellin me jetën dhe me detin, e cila në këtë rast ka një karakteristikë që shoqërohet me numrin 4 dhe ose me 4 delfin që lidh detin dhe me numrin 4.
Gjithashtu edhe në monedha është po e njëjta perëndesh. Perëndesha Cecilia, Selena ose Pelagia që ka të njëjtat karakteristika shoqëruese. Pra, futemi tani tek bota kristiane. Vazhdon kjo perëndesh është e trashëguar edhe në përkisha, në për manastire të ditëve të sotme. Shumë mund ta lexoni dhe juve, nuk është e vështirë, shën Cecilia. Dhe ka një nga karakteristikat si krijuese e muzikës, ka harpën. Tek mozaiku tjetër e kemi në Trastevere të Romës, këto të dyja. E kemi të shoqëruar këtu me Apostol Palin dhe me Pop Pascalin. Përsëri në botën kristiane e kemi këtu në katedralën e Shën Markut në Venecia. Dhe këtu quhet ngushtja. Në të djathtë, duke dalluar gërma dyshe, mund ta lexoni dhe juve 7 ngushtja. Janë pikërisht të gërma që janë përdorur dhe tek transkriptimi që është bërë në Gylis. Po ashtu, në saktu i kemi këto ikona në disa kisha që janë sot kisha slav. Siç mund ta shikoni dhe juve, edhe në të djathtën e saj kemi 7 Pelazia, nuk është Selena, po është Pelazia, ama shtata, dhe kemi 3 lloj shtatash. I kam nxjerrë të veçanta këtu dhe mund të lexohen. Kemi gërma dyshe, diku është aja e parë, si më poshtë është e fundit me 2 gërmshme. Pra, janë ndryshime të vogla sepse janë alfabete të ndryshme, ama nuk janë as alfabete greke, as alfabete slave, as alfabete latine. Thjesht janë alfabete para helene dhe para romake, që ne i quajmë alfabete pelazke. Por interesante për mua është që kjo shenjtore me këto karakteristika, që ka qenë një shpiksër e zjarrit, e rrotës, e anijes me vela. Për mua është një diskutim tjetër pastaj se kush janë pellazët. Këtu kemi përsëri në ambiente kristiane, e cila shkruhet pikërisht Shën Pelazia. Të dyja këto mbretëreshët. Ndërsa në paraqitje tjetër kemi dhe një përveç parashjelia. Nga Pelazia kanë shkuar ke parashjelia. Shumë karakteristikën gjithmonë e kristianizuar, karakteristikën e anijes me vela, dhe gjithashtu ka dhe karakteristikën e syve pluku, syve të verbër. Është një nga karakteristika që e shoqëron të shenjtore në përshkrimet e kulturës para-helene dhe para-romake. Ajo që doja të sillja këtu si një shembull, kur e kam bërë një të paraqitje në një ambient tjetër, sa kam mbaruar më ka katur një përkthyes nga Tropoja. Më tha që kur të kam dëgjuar 7 ngushtja, jam rënqetur, sepse ne në Tropoj e kemi dhe sot e kësaj ditën 7 ngushtin, e kemi e quajnë fest pagane, 7 ngushten e kanë kisha slave, 7 ngushtja, që ne na quajnë pagan, ta janë kristianë, që janë ngritur pikërisht mbi shenjtorët pellaz. Dhe ne kemi dhe sot e kësaj ditë 7 ngushtin e kemi një fest shumë të rëndësishme në trevën tonë të Tropojës. Gjithashtu, për sa i përket syve pluhur, ka i dinte dhe historinë e lashtë, do me të mitet që janë prallat që i themi neve, që janë në trevat e thella të popullit tonë. Këto histori, që ne i quajmë pelozike, vazhdojnë të tregohen dhe sot dhe pikërisht fluturimin e Shën Pelazis me sy të verbër. Domethënë, ai për herë të parë e ndeshi që kjo është një figurë pelazike, në fakt e dinte që ishte vetëm e krahinës së Tropojës, sepse edhe sot e kësaj dite e njohin dhe e festojnë. Dhe më ftoi për datën 7 gusht veja në Tropoj për ta parë këtë lloj feste. Pra, me këtë prezantim, unë paraqita vetëm një aspekt të trashëgimit, të kuptimit pellaz, cilin tek ne gjejmë me këtë përmbajtje që sot e kërkon fizika kuantike, e kërkon teologjia, e kërkon filozofia. Stilua na tregon që të gjitha shkrimet, në të gjithë mesdheun, nëpërmjet shqites, duke bërë një punë të mirë për përcaktimin e alfabetit të çdo lokaliteti, sepse këto është gjithë vështirësia, që çdo qytet ka pasur alfabetin e vet, dhe aty fillojmë dhe ngatrohemi. Ne mund të lexojmë
historinë nëpërmjet shkrimit që ndodhet, që janë kudo ndodhur në të gjitha krevën e mesdheut. Kjo ishte dhe prezantimi i dytë dhe ky ishte rasti për një nga shenjtoret ai e quan ligjëresha botërore ose shënmëria, pasi i vishen shumë atribute për të cilat nderohet dhe është shënjtëruar kjo shenjtor. Sigurisht shkrimet që të gjetura në të gjithë mesdheun, diku thuhen janë albanisht, diku albanitese, diku në gjuhën fesprote, janë shqip. Të rënë shkurt janë nga shqip-folsit. Kemi ne ata, domethënë që kemi qenë dhe grekët e lashtë dhe që trashëgojmë atë që quhet pellazge. Kemi ne që jemi duke folur dhe sot. Faleminderit shumë, nuk të kisha për thënë, nuk e di nëse kam një. Shumë faleminderit zonja Brinja për të dyja prezantimet shumë interesante, interpretime gjithashtu interesante. Ju falenderoj vërtet për këtë kontribut të çmuar. Shikoj që zoti Musa Belliu ka ngritur dorën, por desha të ritheksoj që nëse keni pyetje, mund t'i adresoni ato në chat, në mënyrë që studiuesit, kërkuesit shkencor të pranishëm, folësit kryesor të mund t'i përgjigjen. Kjo bëhet edhe më shumë për të ekonomizuar kohën që kemi në dispozicion dhe për t'ju lënë të gjithë studiuesve momentin e tyre për të folur. Folësi i fundit i sesionit të parë të këtij simpoziumi shumë interesant është profesor Albert Nikolla, gjuhëtar, kërkues shkencor, studiues shumë i njohur, shqiptar i cili tashmë është me qendër në Bruksel të Belgjikës. Unë do doja ta ftoja që të fliste. So the last speaker of this first part of our symposium is Professor Albert Nikolla. He is based in Brussels, Belgium, but he is well-known linguistic researcher and Albanian writer. His very interesting research focuses on decrypting Visoka disk among the Paleolithic signs of Albanian writing and the connection with Totis. So we are all looking forward to hear your presentation. Zoti Nikolla, fjala është për ju. Përshëndetje gjithë panelit. Ndoshta me mjaft interes gjitha diskutimet që ishin në kuadër të këtij simpoziumi shkencor, edhe sidomos atë të profesor Brian Jozef, për arsye sepse edhe unë i takoj shkollës indo-europiane, megjithse pranoj që në esencë pellazgët kanë ekzistuar sepse këto dhëna na japin edhe filozofët e lashtë, siç është Aristoteli, Hermogeni, që është një gjuhëtar i Greqisë lashtë. Ka momente që pajtohem me thënjet e diskutuesve, ka momente që shoh disa përkime jo shkencore. Pikë së pari duhet të sqaroj që jam i specializuar në deshifrimin e shkrimeve të lashta dhe deri më sot un kam deshifruar rreth 100 shkrime, duke filluar që nga shkrimi i Gjugjës, Mirditës, i cili është një shkrim që ne hasim këtë formë shkrimi, hasim edhe te aborigjenët e Australisë, që është rreth 45.000 vjeçar. Është i njëjti shkrim. Ne po flasim për një shkrim që është gjetur, një disk që quhet disk diellor dhe që është gjetur tek ajo që nga disa quhet si piramida e Visokut. Ka të tjerë që ka që pranojnë si piramid, ka që nuk e pranojnë. Nga deshifrimet që kam bërë këtu, metodologjia e përdorur ka qenë pikërisht leximi i objektit. Leximi i objektit mund të jetë lexim shkrimor, mund të jetë dhe lexim simbolik. Në këtë rast kemi të bëjmë me një lexim simbolik, sepse të gjitha figurat e lashtësisë që dhe të gjitha dhe mënyra organizimit të fisëve të lashta ka qenë që ato kanë operuar shumë me ideogramat dhe këtu në këtë element për shembull un kam vënë re kokën e shqiponjës, që është koka e thotit. Të mendosh që pas analizave që janë bërë këtij disku
në Institutin e Kërkimeve në Rusi, janë kërkime që kryen me karbon, rezulton që objekti të jetë i vjetër 23.000 vjeçar, edhe të jetë është edhe një ndër kalendari më i vjetër diellor që aktualisht ekziston në botë. Këtu përveç kokës së Thotit, Thoti është ai që quhet krijuesi i botës dhe që haset në Egjipt, dihet që janë 3 librat e Thotit mbi jetën. Kemi edhe shenja të ndryshme, siç është Hera ose Hera, sepse ë-ja në disa raste shqiptohet dhe nuk shqiptohet. Kemi shenjën e Zeusit, kemi bija që janë shenja e feminitetit, kemi shenjën e piramidës, kemi dhe një kalendar, si shifet, kemi dhe një kalendar që tregon pikërisht ato është bërë në formë geometrike, diku nga qendra e diskut diellor. Ky kalendar ndahet në disa periudha 24, 24, 12. Kemi dhe një kalendar të dytë, prap 24 plus 24, që është në disk. Këto janë në të majt të diskut, që se shohim përballë. Në krahun e djathtë kemi pastaj jetën toksore, kemi pikërisht jetën hynore, më falni, kemi Elizin, Elizi është pak a shumë Edeni, kemi shenjën e dragojt, kemi shenjën e kadmit, kemi dhe poshtë kësaj kemi shenjën e Afroditës. Ajo që bën përshtypje është se deshifrimi i këtij shkrimi na tregon që piramida është ndërtuar si një kalendar diellor që fillon me solstitin e pranverës, që është dita që në Elbasan festohet, është 14 marsi, dita e luleve, dhe gjithë kalendari është mbështetur pikërisht mbi këtë kalendar, mund të themi, nuk e di, para pelazgjik, kalendari fillesës, sepse në kohën që flitet për këtë kalendar 23.000 vjet, ne nuk kemi mundësi që ta përcaktojmë në një kohë kohore, vetëm se dihet që është mezolitiku. Mezolitiku do të thonë është mesi i epokës akumnajave. Ajo që vjen në sy është se ky kalendar na thotë që unë e kam shpjeguar në librin tim Etimologjia dhe semantika strukturale, në një moment e kam shpjeguar, deshifrimi i këtij libri është pak a shumë ai Thoti, domethënë është koka e Shqiponjës, ka pasur idenë të ndërtojë në 2 perioda kohore, 48, që është periudha e parë, dhe 60 vjet, që është periudha e dytë, 24 plus 24 plus 12 vjet, mendimin e Herës dhe Zeusit, piramidën. Do të thënë, kjo është pak a shumë deshifrimi që përkon edhe me metodologjinë e përcaktuar nga Universiteti i Gjenevës, i cili ka vendosur rregulla në deshifrimin e shkrimeve dhe të simbolikës së tyre. Pastaj është edhe pjesa e dytë, që thotë që pak a shumë Zeusi i dha të drejtë Kadmosit që të vriste dragojin, mendimin e gruas së tij Harmonisë, dhe të fitonte në këtë rast kopshtin e Edenit. Ky është deshifrimi i këtij shkrimi. Tani dua të kaloj në aspektin pelazgjik. Unë kam diskutuar me disa nga profesorat e Oxfordit edhe të Universitetit
Lozanës, konkretisht kam diskutuar me një profesorit të cilin i bëra dhe disa pyetje, i thash ndoshta a mos janë pellazgët indo-europianët dhe anasjelltas, dhe ai më tha që pellazgët janë indo-europianët. Nga kërkimet e mia gjuhësore që kam patur, më rezulton që Pelagonia ndodhet ka qenë e njëkohshme me perëndorinë hitite, ka qenë në krahun lindor të perëndorisë hitite, dhe ka qenë një popull që jetonte në brigjet e detit të zi Helepontit dhe në zonën e Dardaneleve dhe në zonën e Greqisë sotme aktuale. Por duhet kemi parasysh që ka shumë interpretime në lidhje me termin pellazg. Për shembull, ka interpretime sipas të cilave pellazg vjen nga fjala pell, që është në dialektin maqedonas pyll, ose pellazg vjen nga fjala pelg, që ekziston një mundësi. Pellazg vjen nga fjala polog, sepse kemi fill pas pologut, kemi fushën e pologut, Pelagonin, që është zona që janë banuar nga banorët shqiptar ilirë të Maqedonasve të vjetër në zonën e Maqedonisë sotme. Pra, ne jemi më falni për Pra jemi në disa terma, në disa hipoteza rreth origjinës por ajo që vjen në sy është se të gjitha deshifrimet e emrit pellazg çojnë tek gjuha shqipe, domethënë në të katër rastet, katër hipotezat që kemi rreth kësaj, mësojmë që është pikërisht gjuha shqipe ajo që jep shpjegimet e nevojshme. Duhet kemi parasysh që nuk duhet të mbështeti shumë në etimologjinë popullore. Për kryerjen e etimologjisë ka disa rregulla të caktuara, të cilat vëre që disa studiues i përdorin. Për shembull, unë kam vënë re që ka studiues që bëjnë libra etimologjik pa citime, pa metodologji kërkimi. Për shembull, jam shumë dakord që Petrozhej ka kryer studime të mrekullueshme në aspektin e kërkimeve, por duhet kemi parasysh ta klasifikojmë Petrozhejn. Petrozhej hyn në grupin e gjuhëtarëve filozof, siç është Jean-Jacques Rousseau, Leibniz e kompani, dhe nuk mund të bëjmë krahasime me etimologët popullor, të cilët shkruajnë vepra dhe i botojnë pa citime shkencore. Unë dua të them që për deshifrimin e gjuhës, për deshifrimin e fjalëve të gjuhës shqipe, duhet përdorur metodologjia morfologjike ose strukturale, të cilën e përdor Petrozhej, por Petrozhej i afrohet edhe në aspektin semantik kuptimor fjalës dhe në aspektin filozofik, simbolik. Ne kemi në gjuhën shqipe, pse gjuha shqipe është nëna e gjuhëve, unë mendoj që është nëna e gjuhëve, sepse unë dëgjova profesor Brianin, i cili fatkeqësisht tha fjalën tongue, mother tongue, dhe ai tha që fjala tongu, që është e anglishtes, është në sipas teorisë strukturale, vjen nga ton, që është e jona në gjuhën shqipe, shqipen e vjetër, dhe gu, që është gjuha, sepse veriu i Shqipërisë i thot fjalët me gu, gjuhës i thot gu. Ai bëri disa krahasime me disa gjuhë, profesor Brian Jozefi, me disa gjuhë slave, por slavët dihet janë një krijim shumë i vonë dhe janë një përzierje mes fiseve vikinge, fiseve të ardhura nga mongole, të ardhura të futura në zonën e Rusisë, edhe me fiseve autoktone tartare, dhe gjuha
Gjuha ruse është një krijim shumë i vonë dhe nga dhënat që kemi nga shënimet traumake, rusët rezultojnë të jenë krijuar shumë vonë. Në gjuhën shqipe kemi fjalë nostratike, është fjala ije, e cila përcakton emrin e nënës, të cilën e hasim edhe në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën baske, e hasim edhe në gjuhën malajziane, edhe në gjuhët në gjuhën Zulu të Afrikës Jugut, që janë fiset të gjuha e disa fiseve të zeza të Afrikës. Pra kemi element të krijimit parë të gjuhës. Kemi gjuhën silabike, për shembull në tropoj nuk thohet jamun, po thohet aun, që do thot a jamun. Kemi pastaj dua të them që vetë fjala linguistik, language, vjen nga sipas Franz Bobit dhe Leibnizit, bazuar në glosat e indo-europianishtes, vjen nga gjuha shqipe dingua. Dingua është në fjala e glosës, nga e cila rrjedh edhe fjala lingua, language, dhe gjitha format e emërtimit gjuhës, dhe janë dy fjalë, din gua, dhe më thënë flet gjuha, ajo që thot gjuha, dhe kemi në këtë rast shembullin e qartë që glosat e gjuhës indo-europiane janë ndërtuar mbi bazën e gjuhës së vjetër shqipe, shqipes primitive. Përveç kësaj kemi, për shembull, nëse ne i drejtohemi gjuhës angleze, dhe shohim se cilat janë marrëdhëniet e gjuhës shqipe me gjuhën angleze. Për shembull, foljen jam të gjuhës shqipe ne gjejmë në formën është pak a shumë si në anglisht I am. I am, domethënë I am ka dhënë nëse bashkojmë I dhe am, I am, ka dhënë foljen jam. Pra kemi marrëdhënie shumë të forta, kemi fjalën fon të anglishtes me fjalën fol të shqipes, por gjithmonë në të gjitha rastet është pikërisht gjuha shqipe që nëpërmjet strukturës saj arrin që të bëj të mundur deshifrimin e fjalëve të gjuhës angleze, dhe vepra ime e fundit do t'i kushtohet pikërisht marrëdhënieve të gjuhës shqipe me gjuhën angleze. Së fundmi duhet të sqaroj që unë kam kryer edhe disa studime në aspektin e marrëdhënieve të gjuhës shqipe me gjuhën sumere dhe me gjuhën hitite, edhe fakti që gjuha shqipe zotëron një numër shumë të madh fjalësh të përbashkëta me gjuhën hitite dhe gjuhën sumere, e bën atë automatikisht para greke. Dhe kjo nuk është gjetja ime, kjo është gjetje e Leibnizit, Leibnizi që në shekullin e 19 pat përcaktuar qartë që fjalët që shqipja është një version i gjuhës skythe primitive, dhe ai e vërteton me fjalën hund, hont, qen, që vjen nga fjala hund e shqipës, sepse vetia kryesore e qenit me njeriun është që të nuhaste dhe të kryente gjuetin, ndërkohë që në gjuhën angleze ne kemi në një formë tjetër dog, që bazohet mbi faktin që qeni është kafshë dashamirëse dhe do njeriun, dhe bazuar mbi foljen do të shqipes, dua, do, i ka dhënë emrin qenit, dog. Pra jemi në një strukturë gjuhësore ku kërkohet ekspertizë e pastër indo-europianistike. Nëse ne arrim të gjithë bashku të bijem dakord që pellazgët ishin indo-europianët dhe indo-europianët ishin pellazgët, nuk ka asnjë lloj konflikti mes faktit studimeve të ashtu quajtura pellazgjike dhe atyre të ashtu quajtura indo-europiane. Çështja është që emërtimi indo-europian apo pellazgjik janë thjesht emërtime konvencionale. Kjo nuk e zgjidh çështjen e origjinës së gjuhës. Gjuha, historia dhe origjina e fjalëve fshihen brenda vetë fjalëve të gjuhës, dhe duke qenë se Derek Bigerdon, një ndër
studiusit më të mëdhej të gjuhës prehistorike thot që gjuha e parë primitive ka qenë një rrokshe, pra ka qenë gjuhë e thjeshtë dhe njeriu primitiv e ka krijuar gjuhën me fjalë të thjeshta, por duke u mbështetur dhe në tingujt e natyrës dhe të eksperiencës që ka pasur në marrëdhënie me natyrën, atëherë ne duhet të pranojmë që gjuha shqipe me numrin e madh të fjalëve një rrokshe që shkon diku ke 27.000 fjalë, është në gjendje të deshifrojë të gjitha gjuhët, jo vetëm indo-europiane, por edhe ato euroaziatike. Unë kam dhënë disa shembuj në artikujt e mi që kam botuar tek edicioni i Akademisë Edukacionit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, megjithëse nuk jam anglofon, jam përpjekur që ti përkthej në anglisht edhe ti prezantoj, dhe në të gjitha këto shkrime shihet qartë që shqipja ka raporte shumë të forta me gjuhën sanskrite, jo vetëm që jo vetëm që ka lidhje, por edhe e motivon gjuhën sanskrite. Për shembull, Adita Raya, që është ditë pushimi në gjuhën sanskrite, nuk është gjë tjetër veç se një frazë e gjuhës shqipe Adita Raya, që përdoret edhe sot në dialektin e Diprës, është dita me ndenjur, për të ndenjur. Raj në dialektin e Diprës është ri, bëj pushim. Dita Raja është dita e ndenjes. Pra, mjafton që ne të përdorim teoritë gjuhësore strukturale dhe ne mundemi fare mirë jo vetëm të zbërthejmë fjalët e gjuhës hitite, sumeriane, por edhe ato të gjuhës sanskrite që ne i kemi hasur të përdorur në glosat indo-europiane. Vetë Bobi e ka thënë që shqipja ka një marrëdhënie speciale me gjuhën sanskrite dhe nuk ka marrëdhënie speciale me greqishtën e vjetër. Pse ndodhi kjo? Ndodhi kjo sepse në shekullin e 7 para Krishtit, në shekullin e 6 para Krishtit, Pisistrati, i cili ishte në atë kohë administratori ose udhëheqësi i Athinës, duke parë që nevojite një gjuhë tregtare dhe një gjuhë ushtarake për të mbajtur të fshehta sekretet ushtarake, lëvizjes trupave, përgatitjeve, por edhe informacioneve të rëndësishme, urdhëroi krijimin e një gjuhe standarde, e cila do përdoren nga administrata, por që nuk e fliste populli, sepse populli fliste një version të gjuhës mikene ose që është sot gjuha arvanite. Atëherë ai mori të fjalët e gjuhës së vjetër arvanite edhe i kodifikoi duke shtuar prapashtesat us, is, as, es, os. Dhe kjo krijoi një gjuhë të re e cila u quajt greqishtja vjetër. Për shembull, fjala ar e shqipes u quajt arudhi. Ka fjala vras u quajt vrami në greqishtën e vjetër. Deri më sot nuk ka asnjë fjalor mes shqipes dhe greqishtës vjetër. Studiusit nuk kanë bërë një fjalor krahasues mes këtyre dy gjuhëve. Ju garantoj se nëse bëhet një fjalor mes greqishtës së vjetër dhe gjuhës gege, rezulton që 85% e fjalëve janë të njëjta. Dhe këtu mbështetet edhe pretendimi i shumë gjuhëtarëve, homerologëve, siç ka qenë edhe Gjon Shllaku, që gjuha greke e vjetër është krijuar bazuar mbi shqipen primitive. Mund të marrim një fjalën kozmos. Në teorinë e relativitetit, fjala kozmos thuhet edhe në fjalorin e Oxfordit që është nuk njihet origjina etimologjike. Ndërkohë që në teorinë e relativitetit, Albert Einsteini shumë qartë e përcakton me 3 fjalë, thot koha zë mas. Dhe koha zë mas jep fjalën në gegnisht kohë zë mas, jep fjalën kosmas.
ose kozmos të greqishtës vjetër. Pra, kemi përputhje jo vetëm në aspektin gjusor fonetik, por dhe në aspektin kuptimor, në aspektin fizik, me fizikën kuantike, të cilat na i përmend shpesh herë Petrozhej. Pra, studimet e shqipes duhet të bazohen në kërkime multidisciplinare edhe të bazuara në shkencën e indo-europianistikës dhe bazuar edhe mbi glosat e indo-europianistikës, sepse duhet hiqet një herë mirë nga mendja e shqiptarëve që gjuhëtarët e huaj janë kundër gjuhës shqipe, sepse ekziston dhe ky mentalitet. Gjuhëtarët e huaj përfshirë Leibnizin, Bobin, Thunmanin, Follmerayerin, Holger Pedersen, të gjithë gjuhëtarët më të mëdhenj të indo-europianistikës i kanë dhënë gjuhës shqipe rol parsor dhe rol mëmësor. Problemi nuk është tek gjuhëtarët e huaj, problemi është tek Akademia e Shkencave e Republikës Shqipërisë, e cila vazhdimisht ka refuzuar të jap gjuhës shqipe rol parsor mes gjuhëve të botës. Duhet të veçojnë veçanti studiusin irlandes Mallory, i cili ka kryer studime shumë të rëndësishme mbi gjuhën shqipe, është edhe antropolog, ka qenë profesor i Universitetit Cambridge-it, profesor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ai shkonte në shumë universitete, edhe bazuar mbi studimet e tij, gjuha shqipe rezulton të jetë gjuhë aksiale, një gjuhë e rëndësishme që ka dhënë edhe gjuhët Satem, edhe gjuhët të Kentut. Faleminderit, nuk e di nëse e zgjata pak. Shumë faleminderit zoti Nikola, vërtet një prezantim shumë i pasur edhe shumë interesant. Jam i sigurt që ka pasur vërtet interes për të. Shumë faleminderit folësve të deri tanishëm, profesor të nderuar, studiues, kërkues shkencor që prezantuan analiza dhe pikpamjet e tyre deri tani. Thank you to all our speakers until now for their very valuable contributions to this symposium. I'd like now to invite my colleague at the Albanian American Women Association in Arizona and the Albanian Civic Center in Arizona, Mrs. Elonia Lasku, to introduce the following guest speakers and the second session. Kolegja e zonja Elonia Lasku nga shoqata shqiptaro-amerikane e grave të Arizonës dhe qendra qytetare shqiptare Shkolla Shqipe e Arizonës do të prezantojë në vijim të ftuarit si dhe sesionin e dytë të këtij simpoziumi. Zonja Lasku, fjala është për ju. Thank you, Mrs. Changa. Hello, everyone. My name is Elonia Lasku, and I will be the moderator for the second part of this symposium. And without delay, it is my pleasure to welcome our first speaker for this session, a very well-known figure for diaspora, Professor Elina Kocaqi, historian at Alexander Moisiu University, Durrës, Albania. She is the author of many books that sheds light on the ancient history and language. Last year, she published the book Pelasgët, a very interesting topic, and the topic that she will be talking about today is the connection of the Pelasgians with the Illyrians and the Albanians. Faleminderit zonja Changa, përshëndetje të gjithëve, të nderuar të pranishëm, unë quhem Elonia Lasku dhe do jem moderatorja për pjesën e dytë të këtij simpoziumi. Po fillojmë sesionin e dytë dhe kam kënaqësinë të prezantoj folësen tonë të parë në këtë seancë, një figurë shumë e njohur dhe e dashur për diasporën, profesor Elina Kocaqi, historiane në Universitetin Alexander Moisiu, Durrës, autore e shumë librave që hedhin dritë mbi historinë dhe gjuhën e antikitetit. Vitin që shkoi, ajo botoi librin Pelasgët, një libër shumë interesant. Dhe tema e sotme që ajo do flasi është lidhja e Pelasgëve me ilirët dhe shqiptarët. Profesor Kocaqi, floor is yours. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit Elonia, faleminderit Arben, faleminderit gjithë ftuarve që mbajtën punimet e tyre në këtë simpozium online. Jam shumë e nderuar që jam pjesë e këtij forumi. Unë do të thoja që si një historiane që e kam studiuar këtë prej shumë vitësh, të flasësh për Pelasgët është një tematikë e cila besoni që do duhesh javë, muaj, vite për të folur sepse është një dimension shumë i gjerë. Gjithsesi unë kam një pjesë të gjithë këtyre që kam trajtuar te libri Pelasgët, i cili është një libër me citime komplet nga autorët antik. Pra, kur flasim për Pelasgët do të kemi parasysh se gjithçka është e dokumentuar jo nga ne, po nga të tjerët. Ne si shqiptar na del detyra që t'i marrim ato të dhëna dhe t'i sjellim.
Kur flasim për popullsinë pellazge, do të kemi parasysh nga burimet historike të paktën antike që ne konsiderojmë greke dhe romake, nuk ka popullsi më të vjetër në Ballkan dhe në Evropë se sa ata. Dhe kur flasim pasandaj për shtrirjen e tyre, ke parasysh që shtrirja e tyre ka qenë në Ballkan, Itali, më gjerë se aq, në Azi të vogël. Dhe duhet kemi parasysh që edhe lidhja e pellazëve me ilirët apo me fiset të tjera është e tillë që janë prej një trungu, nëse mund t'i quani për shembull sot geg e tosk, pra ilirët mund t'i quanim geg dhe pellazët mund t'i quanin tosk, është e njëjta gjë, por thjesht duke qenë një shtrirje shumë e madhe, fiset mbanin emra të ndryshëm. Gjithsesi, kur flasim për pellazët, duhet kemi parasysh që ato shpesh quhen si të lindur nga dheu, shpesh përmenden që para përmbytjes së dheu Kalionit, përmenden pas përmbytjes së dheu Kalionit. Pra, është një popull që nuk ka më të vjetër dhe madje quhet nga të dhënat antike që po të referohemi Biblës, baba kishin Japetin, i cili në fakt është babai i gjithë domethënë racës së bardhë, dhe po t'i referohemi pasandaj edhe të dhënave të tjera, qendra e tyre më e madhe ka qenë Dodona, pikërisht aty ku ishte edhe tempulli i Zeusit, i cili ishte tempulli më i rëndësishëm i antikitetit. Duhet kemi parasysh një gjë që Dodona është vendi më i shenjtë që ka pasur, nëse po flasim pas Jeruzalemin, nëse flasim për Mekën, këto janë më pas, por po flasim për atë që ka qenë vendi më i shenjtë në atë kohë dhe ku që me popullin e Epirit apo të Shqipërisë sotshme të Jugut nuk bëi luftë në atë kohë, sepse quhesh popull i shenjtë, popull i Zotit, për cilën nuk duhej asnjë mënyrë të bëj luftë. Ne emrin e tyre kemi të përmendur pellazëve nga Plini dhe Dionisi Halikarnasit, të cilët i quajnë ata kur shkojnë në Itali me emrin Tosk. Tani, kur thuhet që janë shqiptarët, pasardhës të pellazëve, ne kemi të gjitha të dhënat historike të shkruara, të cilat janë shumë kokforte dhe nuk ka asnjë farë nevoje që ne të ndjejmë komplekse për ta thënë këtë gjë. Së pari, jetojmë ne shqiptarët sot në territorin që kanë jetuar ata në antikitet? Po. Ku? Direkt në Epir, pavarësisht edhe ilirët janë e njëjta kategori që do flasim. Kur ne themi që ne jetojmë direkt në Epir, si ka qenë quajtur pellazët në atë kohë? Sipas autorëve antik quheshin Tosk. Tani, këto shqiptarët e jugut të Shqipërisë sot, a nuk quhen edhe pas 2000 e ca vjetësh po Tosk? Tani, si ka mundësi që një popull mban emrin historik, etnik, emrin e shenjtë pellazg Tosk, edhe sot, edhe nuk që nga ata, edhe ata nuk që nga pellazgët, kjo mund të jetë gjëja me qesharake në historinë botërore. Dhe mendoj se gjithçka është politike, sepse shtetet që u krijuan këtu ortodokse, ballkanike, të krijuar nga Rusia, u krijuan edhe manipulime dhe mashtrime historike me qëllim që t'u merrin shqiptarëve ato pjesë antike të historisë dhe për t'i zhduk nga harta politike e Evropës. Mirë po, ne si historian dhe studius nuk na intereson fare se çto fuqishmit e botës, të cilët për interesat e tyre gjeostrategjike kanë bërë gjithë këtë çka kanë bërë këtu në Ballkan, ne na intereson e vërteta. Dhe populli shqiptar edhe sot, dhe për atë kohë sa them që mban emrin Tosk, nuk do të thotë se gegët dhe toskët e njëjti popull janë, por duhet kemi parasysh që kur ne e kemi një emër të tyre, nuk kemi pse e mohojmë ato. Që ne e kena bërë edhe sot. Tani, vim të shlidhe kishim pellazgët me ilirët. Ishin një njëjti popull. Pse? Sepse ne shikojmë që fiset ilirët e Italisë, si jugut, daonët, japigët, peuketët, ishin po ta shikojmë rrithin nga djalë nga pellazgu vet. Pra, po shikojmë gjenealogjinë e tyre, rrithin nga pellazgu, po quhen ilirë. Po të shikojmë Maqedonia antike, quhet nga Justini në atë kohë, si një popull pellazg. Por më pas, edhe pajonët. Vetë pajonët janë fisi më i madh i ilirëve i njohur në historinë botërore. Dhe vetë pajonët nuk janë vetëm ilirë, por pajonët përbënin gjysmën e Evropës. Se kur flasim për ilirët quheshin pajon që nga rrjedha e Danubit dhe deri në Ukrainën e sotshme, dhe fillonin që nga Maqedonia e sotshme apo territori i jugut të Maqedonisë sotshme dhe mbaronin në Danub dhe përtej. Pra, fiset që quhen ilire janë fiset cilat kanë qenë fiset më të mëdha të Evropës, sepse nuk kanë populluar vetëm, të jemi të sinqertë, jo vetëm territorin që ka Shqipëria sot, apo territorin e Ballkanit, por kanë populluar Azinë e vogël, Italinë, madje Norikët për shembull janë territorin e sotshëm të Austrisë, Helvetët apo një pjesë e fiseve vendolike për shembull janë në territoret gjermanike. Pra, shikojmë që edhe Kelti, Gali ishin vëllezër të ilirit, pra kemi, nëse do të marrim anën mitike,
por që edhe te ana mitike mos mendojmë se nuk ka anë historike, sepse miti është një formë e shprehur të historisë, ashtu si mund të ketë edhe Bibla sot apo edhe Kurani të dhëna historike, të cilat janë vërtetuara që ekzistojnë. Kështu që në këtë prizëm shikojmë që ilirët kanë një shtrirje shumë të madhe, por nga ana tjetër këto ilirë kanë të njëjtën prejardhje me pellashkët. Tani, ku e shikojmë ne që shqiptarët janë vazhdimësia nga pellashkët dhe nga ilirët? Pavarësisht se Epiri, Toskëria, u pushtua nga Roma, popullsia në Epir nuk u zhvendos që aty që thua që ata nuk janë më ata. Por vazhdoi të ekzistojë në atë kohë, për aq kohë sa mbajnë dhe pas 2500 vjetësh emrin Tosk, për aq kohë sa Thjami, Çami mban edhe këtë emër pas 2500 vjetësh, nëse këta nuk ishin ata, normal që nuk do të marrin emrin e tyre kombëtar, po do të marrin një emër të një popullsie të ardhur të huaj, pra që kjo është e vërtetuar. Tjetra, nga burimet historike bizantine. Unë kam vërejtur që nuk jam parë fare as nga Akademia e Shkencave, as nga historiografia shqiptare, të cilat injorojnë qëllimisht, është vërtetuar shumë qartë që shqiptarët ishin ilirët. Pra nuk ka nevojë fare që Akademia apo historia jon të bëj asnjë gjë tjetër përveç se të marrë dhe të referojë vetëm autorët bizantin. Madje Kristovulo që ka bërë kronikën e Mehmet Pushtusit, ai e quan princin ton Gjargj Kastrioti si Aleksandri, princi i Iliris, popullin shqiptar në Pelopones, arvanitët i quan po shqiptar, i quan po ilir, dhe gjithë shqiptarët i quan me emrin Ilir që në kohën bizantine, pra deri në momentin që vin pushtuesit Osman. Pra, kjo vazhdimësi e ilirëve asnjë nuk është vënë dyshim, përveç se është vënë dyshim nga historiografia shqiptare. Por edhe vazhdimësia nga pellashkët, nga historiografia botërore, sidomos nga europianë e shekullit XIX, kur nuk është vënë dyshim, përveç se me krijimin e Akademisë Shkencave të Shqipërisë nga slavët dhe nga rusët, kjo u vënë dyshim përveç se nga kjo akademi pas luftës së dytë botërore. Dhe e cila e ka gadruar këtë, por që fatmirësisht ka studius të mirë botëror sot, por ka dhe studius të mirë shqiptar, të cilët kanë arritur të bëjnë disa punime dhe që t'i nxjerrin të paktën unë çdo gjë kam me referenca historike, të cilat janë nga autor, asnjë gjë nuk flas nga vetja ime. Dhe kur flasim tani, a janë shqiptarët pasardhës të tyre, duhet të referohemi Epirit dhe Maqedonisë, por edhe zonës që është sot Iliria dhe Dardania. Kemi parasysh, Skënderbeu është quajtur princi i Epirit dhe vetë quante veten ashtu si gjithë princit shqiptar, princ të Epirit dhe të Maqedonisë. Dhe duhet kemi parasysh në shekullin e 15 dhe në shekullin e 19, shqiptarët janë quajtur nga gjithë historiografia botërore, por dhe vetë quanin veten, përveç fjalës arber, alban, që fatmirësisht kjo fjalë del në një të dhënat e shekullit të 10 bullgare, që prap nuk thuhet në të dhënat bizantine, jo është një shekull më pas. Na del në të dhënat bullgare në shekullin e 10. Edhe fjala arber për arbrit. Dhe paralel me emrin arber, duhet kemi parasysh që shqiptarët quheshin Maqedon, madje Bizanti quante shqiptarët me shumë emra. I quante Maqedon, i quante Epirot, i quante Ilir, pra Alban, pra në të njëjtën kohë ai me shumë emra quante të njëjtin popull, ku flasim për shqiptarët. Dhe në këtë kohë ne kemi Skënderbeun, i cili quante veten princ të Maqedonisë dhe të Epirit, më shumë të Epirit, ku Epiri dhe Maqedonia ishin territore antike pellashke dhe që shqiptarët identifikoheshin edhe në epokën mesjetare dhe në epokën moderne deri në shekullin e 19, pikërisht me këto dy emra, që ishin Maqedon dhe Epirot, fatkeqësisht, të dy emra që sot shqiptarëve u avjedhin fqinjët ortodoks slav, të cilët emri Maqedonia kanë vënë atij shteti i cili nuk ka absolutisht asgjë të përbëjë me bullgarët, se bullgarët kanë ardhur 1000 vjet pas vdekjes së Aleksandrit në Evropë, gjë që Evropa e ka pranuar. Nuk ka të bëjë as Greqia, se grekët për vete të tyre janë 80% shqiptar, po cilët kjo është një temë tjetër, se regjistrat Osman e nxjerrin një gjë të tillë, dhe pse dalin shqiptar grekët do ta nxjerrin pak më poshtë, nëse do kemi 2 minuta kohë për ta sqaruar. Dhe vim pra deri në shekullin e 19 që ne kemi këto terma të përdorur për shqiptarët. Dhe kjo tregon qartë që shqiptarët kanë trashëguar historikisht në vetë identifikimin e tyre etnik pikërisht të gjatë. Dhe për të ardhur te Greqia dhe për të shkuar pasaj te kultura dhe te gjuha. Greqia antike popullohej nga disa fise që janë pellashkë dhe ilire. Ku flasin për eolët janë pellashkë, ku flasin për jonët janë pellashkë dhe ku flasin për dorët janë ilirë. Dhe duke qenë të tillë, normal që aty në shekullin e mesjetës, shekullin e 6 nga kronikat thuhet që gjasë me slavët zhdukun një pjesë shumë të madhe të grekëve antik. Unë jam shumë dakord që mund të ndodhë masakra dhe mund t'i kenë zhdukur etj, por nuk ka mundësi
që në regjistrat Osman, të regjistrimin e popullsisë shekullin e 14-15, kur për herë të parë del Greqia nuk ka dalë ndonjëherë hartë si shtet përveç shekullit 20, po kur del në burimet etnike, aty popullsia del shqiptare dhe ilire. Kryengritja anti-osmane e shekullit të 15 quhet kryengritja shqiptare. Siç është Skënderbeu këtu, është dhe në Pelopones me Mërkur Buan. Mërkur Buan me dinastin Bua, se Mërkur Bua është më pas, nga ajo familje. Dhe kur ne kemi të njëjtën ende popullsi, kjo do të thotë që shqiptarët e Greqisë, arvanitët, janë që nga antikiteti dhe i bie janë fiset antike, sepse duhet kemi parasysh dhe atë që tha zoti Nikolla pak më parë, që unë e mbështes në pjesën më të madhe të studimit të tij, madje kam lexuar dy studime që më kanë pëlqyer shumë. Tek lidhja që ka arvanitët me antikitetin është se nëse arvanitët pas kishin vajtur në Greqi, automatikisht kur Athina është 100% shqiptare, Peloponesi nga regjistrat osmane është 89% shqiptar, Beotia dhe Ishujt janë mbi 80%, domethënë shqiptar, atëherë grekët ose janë zhdukur ose nuk ekzistojnë. Këtë ta gjej historiografia botërore që me këtë mega mashtrimin më të madh në botë ka ndar për çardhë cutu kombi shqiptar, edhe kjo sepse ne shqiptarët i kemi lejuar, por ka ardhi moment që të themi a dum apo nuk dum, ne politika është e lidhur me historinë dhe politika ka diktuar historinë deri më sot. Prandaj ne si historian ose studiusit duhet të themi të vërtetën dhe nuk duhet të intimidohemi pikërisht nga interesa kaq fortëve të botës, të cilët kanë shkruar dhe historinë sipas interesave të tyre. Tani për të ardhur, ç'lidhje kemi ne me Pellazgët? Keni parasysh, po të lexosh gjithë autorët antik, për shembull të lexosh Eskilin, Lutset apo të lexosh dhe të lexosh Homerin, e gjithë tradita kanonore shqiptare, e cila përdoret edhe sot, ka qenë në Greqinë antike apo në Pellazgjinë antike. Për shembull në luftën e Trojës, mënyra se si bëhej hakmarrja, mënyra se si hipej besa, se si bëhej betimi, se si bëhej mikpritja, janë të gjitha në kanonin shqiptar. Unë do të jap vetëm dy fakte nga kanoni shqiptar që më besoni janë më demokratike se sa vetë Athina antike dhe më demokratike se çdo lloj sistemi demokratik sot në botë. Madje edhe vendet më demokratike dhe siç mund të jenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet më demokratike siç mund të jenë me referendum sot Zvicra, nuk kanë pasur nivelin e demokracisë që kanë pas kanonet shqiptare. Leçit janë nga kanoni shqiptar. Nuk të dëbonte njëri nga territori për inat, siç ndodh në Athinën antike, kur të gjithë njerëzit e zgjuar votojnë me vot fshet dhe i të bonin për inat. Kanuni shqiptar do ta gjykonte me burrëri. Nëse personi vërtet kishte arritur të bënte të gjithë këto, pra pasi tipte verdikti gjyqësor, do tipesh verdikti politik. Ndërsa në Athinë bëj verdikti politik pa prit fare fakte gjyqësore, që kjo shkelje shumë e madhe e drejtave të njeriut. Një. E dyta, kur marrim te Eskili Lutset dhe thuhet tek tradita e Pellazgut për mikpritjen, ai thot personi thot që jo vetëm që të bëhet, po bëhet cop personi i cili shkel miku në bes. E njëjta gjë është në kanunin e lekës, ku thuhet personi që shkel miku në bes bëhet grihet, bëhet cop. E njëjtë si te Eskili. Pra 2500 vjet nuk kanë ndryshuar fare kanuni dhe tradita kanonore, kaq e thellë nga lashtërsia është. Dhe tjetër do thoja dhe demokracinë që ka pas kanuni shqiptar. Dhe demokracia që ka pas kanunin gjanë me Athinën, po shumë e evoluar dhe më përparuar. E para, çdo mashkull për shtëpi duhet kishte ka të drejtën e votës. Do thoya sot nuk e aplikojmë dot. Çdo i rritur mashkull, pavarësisht se femra përjashtohej, në 18 vjeç kishte drejtën e votës. Dhe vendimarrja bëhej duke pyetur gjithë popullsinë. Një vendimarrje që as sot ne sa arrim ta bëjmë dot dhe një vendimarrje politike që në asnjë antikitet nuk është bërë e mundur që të mund të arrijë dot. Pra, shikojmë që tradita jon kanonore është tradita kanonore e Pellazëve, ngjan shumë edhe me epokën me ligjet pasaj romake, bizantine, të Hammurapit e tjerë. Kjo është duhet një kërkon të tjera studime më të thelluara, po ne po flasim për zonën ku jemi. Atëherë vim te gjuha, që është një nga problemet më të mëdha për mendimin tim për të arritur dhe atë që është përmbledhja e kësaj. Duhet kemi parasysh që gjuhëtarët më të mirë të botës, për mua indo-gjermanisti më i mirë është Pokorni. Pavarësisht se gjuhëtarët mirë kanë nxjerrë shumë Gjermania, Austria, Perëndimi dhe cilët ne si studiues shqiptar sinqerisht duhet t'i falenderojmë për gjithçka që kanë bërë për gjuhën shqipe që s'e kena bërë as ne vet. Ai thotë kështu: Iliada nuk ka qenë shkruar në greqisht. Pokorni. Iliada ka qenë shkruar në shqip. Është përkthyer në greqishtën teknike që është krijuar në shekullin e 6-7, por realisht ajo ka qenë gjuhë shqipe. Pse? Iliada mbart shumë fjalë gjuhë shqipe edhe sot, siç është fjala mënia, dielli, ana,
për shembull po ta shikojmë atë gjua më pas është shumë interesante. Gjua që ka përkthyer më mbas, i ka përkthyer dhe tingujt gabim. Për shembull, bën me vonë është gabimi i tyre. Po të marrësh fjalën kardhia në origjinal, dhe unë nuk e di se si gjyqtarët janë kaq që kanë neglishu këto gjëra, nuk është kardhia, është kaptin në origjinal, por ka lexuar p në rën. Pse? Sepse në gjuhën teknike që kryer më mbrapa, po ja lexoi r dhe fjala automatikisht devijohej pra në kuptimin e saj, por nuk është vetëm kjo, fjala buall. Për shkak që është ka qenë me b, këto e lexoj me v sot. Pse këto e lexojnë gabim? Këto duhet i referohen sot gjuhës shqipe për të kuptuar fjalën origjinal. Dhe kur marrim fjalën kaptin për të thënë kokër apo kok, ne duhet të kemi parasysh që është në homerisht, po është në gjuhë latine, është në shqip sot. Shqipja sot për shkak për fjalën kok mban kaptin, mban kokën, kok dhe mban fjalën kre. Imagjinoje çfarë gjuhë, pavarësisht çfarë mund të thonë. Të gjitha gjuhët mund të marrin nga një fjalë dhe këto tjerat i kanë të uazuara, po ne si shqiptari i përdorim dhe i kemi origjinal. Kaptin është kur lidh kapital për të thënë kryeqytet. Kre pasandaj vjen për fjalë për të thënë gjitha fjalët që janë krijuar në antikitet si Akropol apo Akrokeraune, për të thënë kreu, maja apo kokël etj etj. Pra, vërejmë se gjua e sotme shqipe, jo që ndodhet në gjuhën e Homerit, edhe jo vetëm sanskritisht që është e jashtëzakonshme, dhe që vërejt që të dyja dialektet gjenden, edhe të homerisht edhe të sanskritisti, edhe tosk edhe geg për fjalët, dhe madje Esli Arrin që thotë që në shekullin 16 ishte krijuar kjo ndarja, kjo ndarja tosk geg e fjalëve thotë, ishte krijuar thotë sepse fjalët që janë huazuar nga latinishtja kanë marrë në variantin geg. Për shembull vera në variantin tosk. Që do të thotë që kjo ndarje dhe kjo vendosje fiseve ka qenë që këtu e 2000 vjet më përpara, po mua nuk më rezulton 2000 vjet përpara. Më rezulton që edhe sanskrit është kjo ndarje, edhe në gjuhën e Homerit është kjo ndarje, sepse fjalët janë të dyja dialekteve. Sigurisht që kam shumë gegrisht, sepse gegrishtja ka një gjë që është më rrokore, si thua më e pa ka qenë më izoluar dhe ka qenë më e ruajtur. Dhe ky është fat i madh, shumë i madh i shqiptarëve që ne kemi sot këtë gjuhë, edhe dialektet duhet i ruajmë, dhe shikojmë që këto ndodhen në homerisht. Sot ne flasim një gjuhë më të vjetër se të Homerit, më të vjetër se sanskritja, më të vjetër se latinishtja, dhe mund të jemi rasti pa precedent sot në botë që një gjuhë e folur prej kaq mira vjetësh të arri edhe sot të mbijetojmë me dialektet në dialektet e saj, kur dihet që këtu kanë kaluar lloj pushtuesis etj etj. Dhe për të ardhur pasandaj dhe për të sqaruar se shpesh thon për çfarë arsye Greqia çfarë ndan grekët me shqiptarët, kur ata janë arvanit, i ndajnë dy gjuhë teknike të krijuara në shekullin e 19, Katherovusa e krijuar brenda ditës, që është gjuha zyrtare e shtetit grek, dhe Dhimotika, të dyja gjuhë teknike të cilët ju vun popullit arvanit në shtet, dhe quar arvanite që ishte popullsia majoritare e Greqisë, që populli botëror nuk e di këtë gjë, për skandali më i madh në botë, dhe morën popullsinë 123 nga Azia, cilët nuk dinin asnjëri greqisht, se ishin grek, morën pontët, morën karamalit turq dhe morën armenët, dhe pse ishin ortodoks, i prun në Greqi të arvanitët, dhe për të folë këto të njëjtin gjuhë që të merrshin vesh, u vendos kjo gjuhë teknike për të kuptuar populli atje. Pra, gjitha këto të paktën duhen thënë që ne shqiptarët kuptojmë se çfarë padrejtësie është bërë mbi popullin shqiptar. Mirë, po populli shqiptar ka një favor shumë të madh sot edhe shkenca shqiptare, se ka burimet antike, burimet mesjetare, ka dhe gjuhën shqipe. Gjuha shqipe e folur sot është një fakt kaq i rëndësishëm, saqë me personi që mund të hedhë poshtë çdo lloj, pavarësisht se thuhet që gjuha shqipe nuk është shkruar. Kush tha që nuk është shkruar gjuha shqipe? Kush ka bërë studime për këtë? Ku janë ato shkrimet gjitha këtu te epokës? Kush e pa me sa pishtin që është gjuhë lire pellazge? A e mori njëri të merret me to? Absolutisht asnjë. Por ne kemi fatin që fjalët e gjuhës tonë gjenden homerisht, gjenden sanskritisht, gjenden latinisht dhe gjenden në formë më të shkurtuar në gjuhën e folur sot, që tregon që ato fjalë edhe sipas gjuhëtarëve i përkasin fondit gjuhës shqipe, dhe prandaj me studimin e fundit Science, gjuha shqipe u listua me vjetra në Evropë dhe e gjuhëve indo-europiane, gjë që nuk u përkra nga Akademia e Shkencave, e cila po të isha nuk duhet kishe folur, më mirë kishte heshtur, se sa të dali dhe të përgënjeshtroj studiusit më të mirë të botës, të cilët ndjekin një metodë cilën e ndjek dhe unë gjuhësi, sepse unë jam historiane profesioniste dhe sido që tjetë ne historianë merremi edhe me gjuhësinë, por ne merremi nga aspekti shkencor. Sto më thënë aspekti shkencor. Përpara se unë të bëj etimologjinë e një fjale, unë do të shikoj historinë e fjalës, si ka qenë, si ka evoluar, semantikën apo kuptimin primar të saj, përbërjen morfologjinë, dhe pasandaj do të them që kjo fjalë në kuptimin origjinal
të saj është edhe sot edhe shqip dhe del shumë kollaj, nuk ka nevojë fare që ti të bësh ndonjë shkencë shumë të madhe. Nëse ne marrim për shembull t'u jap 2-3 shpjegime të fjalëve pa e humbur kohë se e di që do të flasin edhe të tjerët, marrim fjalën për shembull nga koha që është krijuar gjua e Homerit, për shembull, marrim fjalën demokraci apo aristokraci apo fjalët cilat kanë të bëjnë me për shembull demokracia. Dhimo, thoshin në atë kohë, është njësi territoriale, ose demo, për të thënë popull. Dhe ato e lidhin me fjalën dheu në fakt që ka qenë në epokën homerishte, sepse dhe homerishte ka fjalën dhe për dheun, ka fjalën bot për botën siç e kemi ne sot, ka fjalën diell, ka fjalën yll, ka fjalën kal, ka fjalën mënia. Pra ka një fjalor të jashtëzakonshëm që ne e përdorim edhe sot, Dhe kur flalim për fjalën pushtet, ke parasysh që pushteti vjen nga kratos, që në realisht, në homerisht fjala kratos nuk është pushtet, është krahët. Gjua shqipe sot edhe ma fjalën krat të homerishtes për krahët. Tani si mund të jetë kjo fjalë jo shqip? Po sepse historiografia botërore nuk i di këto gjëra. Sepse fatkeqësisht gjuhëtarët e huaj mund të kenë dëshirë shumë më të madhe se ne dhe kanë metodë dhe punë më të mirë për punuar, por nuk njohin mirë gjuhën shqipe. Nuk njohin mirë dialektet e saj dhe prandaj ndonjëherë nuk i kuptojnë këto gjëra. Ma detyra jon është si shqiptar ta nxjerrim dhe ta evidentojmë këtë. Dhe ti falenderojmë të gjithë ata gjuhëtarë ndërkombëtar që kanë bërë për ne më shumë se ç'kemi bërë ne për vete. Dhe si unë dua me fol me këtë temë pafund, por për çdo gjë tjetër dhe ata që janë të interesuar, të gjitha këto gjeni te libri im Pellazgët, dhe te librat e tjerë, është dhe një që është një gjuhësi krahasuese, cilën unë do ta kam ribotuar, do ta ribotoj edhe në anglisht edhe në shqip, e cila është komplet mbi baza shkencore dhe mbi citimet e gjuhëtarëve më të mirë të botës, pra jo nga ato që them unë, po nga ato që thon ata që janë gjuhëtar perëndimor, dhe aty mund gjejnë për më gjërë se kaq. Unë ju falenderoj se duhet u lë dhe kohë edhe të tjerëve. Faleminderit shumë. Thank you, Professor Kotsachi, for all these valuable information and always bringing interesting facts. And you are right. You know, our language, it's our religion, and that's what has to make us to be together. Falemderit, Professor Kotsachi, për gjithë të informacion të vlefshëm dhe ju falenderojmë për të fakte interesante që gjithmonë na sillni. Dhe ashtu siç e thash, gjuha është ai besim I gjithë shqiptarëve që duhet na bëjë neve të gjithëve bashkë. And it is now my pleasure to introduce our next speaker, Professor Fatbarda Demi, researcher of the prehistoric Atlantical Pelasgic belief from Tirana, Albania, author of several books on ancient history of Albania, on the topic when the word, the family, and the tribes were born under one god, the ethnicity of the sons of the eagle was conceived. Dhe tani kam kënaqësinë të prezantoj folsen tonë të radhës, studiuesen e besimit parahistorik Atlantido Pelazg me temën Kur lindi fjala, familja dhe fisi në një zot, u ngjis etnia e Shqiponjës. Profesore Demi, floor is yours. Fjala është e juaja. Përshëndetje. Profesoresh, ju mund të filloni? Përshëndetje. Unë do të filloj atë materialin tim me titullin e Zotit Niko Stilo, I cili ka thënë të ndihmoj në korrigjimin e historisë. Kjo është detyra historianëve, do me thënë duke plotësuar dhe korrigjuar ato që nuk janë të vërteta, si që tha edhe zonja Eleni, ecën shkenca përpara. Korrigjimi I parë është në tekstet tona thuhet se studimi I parë mbi gjuhën shqipe, se gjuhësia ka qenë shkenca e parë e Europës, të parat kanë qenë gjermanë. Unë do ta korrigjoj këtë tezë të historisë shqiptare, europiane dhe botërore, sepse gjuhën shqipe për herë të parë e kanë studiuar 100 e ca vjet, 150 vjeta, 200 vjet, më përpara etërit e ritit bizantin që kishin shkuar emigrant në Itali. Duhet të dim që etërit ishin filozofët më të mëdhenj të kohës.
edhe kishin një uri si nga gjuhësia, si nga historia, si në gjitha fushat. Kishin një, do me thënë, një formim komplet. Dua të përmend nga ajo shkollë 200 vjeçare, Zef Crispin, i cili ka thënë, gjithmonë në përshtatje me temën tuaj të vijimësisë dhe të origjinës shqiptare arbërve të sotëm. Tingujt në gjuhën shqipe, duke qenë të shumtë dhe të papërcaktuar, na qartësojnë natyrën e saj origjinale. Gjuha maqedone dhe ajo, duke arritur në përfundimin se gjuha maqedone e lashtë dhe ajo shqipe i përkasin trungut gjuhësor feniko-pellask. Është gjuha, thot, që Zoti i dha njeriu të parë. Kjo ka rëndësi, sepse lashtësinë e gjuhës e kanë përmendur të tërë, do me thënë, autorët e kësaj shkolle albanologjike. Por ky thot njeriu i parë, kur thot njeriu i parë që ka krijuar Zoti, historia këtu bëhet korrigjimi. Historia e lashtë e shqiptaro-arbërve nuk fillon nga periudha pellaske, e cila është më e vonshme, po fillon nga njeriu i shpellave. Në qoftë se ne themi se e folura e parë ka qenë me një tingull dhe me 2 tingull, atëre do shkojmë tek njeriu që ka filluar të flasë, dhe njeriu nuk ka filluar të flasë kur ishte tempulli i Dodonës. Ja këtu kemi Selenën, është një vajzë duke vrapuar me krash shqiponje dhe me qeleshën. Qelesha dihet që është e traditës së shqiptarëve. Pse është duke vrapuar? Sepse ajo ishte një priftresh, mbretresh, dhe hëna lëviz. Prandaj paraqitet duke vrapuar, që gabimisht arkeologët thonë është një kështu vrapuse. Në fakt, kjo është një objekt, nuk jemi akoma në këtë moment. Dua të lexoj dy autorë gjerman, të cilët patën fatin që kishin arbreshët në Itali dhe u njohën me gjuhën shqipe. Sepse Shqipëria në shekullin e 19 ka qenë izoluar nga perandoria turke. Zef Crispi, Theodor Stier, është gjerman, ka thënë, duhet ta vendosim gjuhën shqipe në periudhën kur nuk flite greqishtja, qoftë moderne, antike, as latinishtja, as nga e folura që njohim sot apo që janë zhdukur. Këtë fakt që e tha Gjermani, e than para folësit, kështu që i takon shkollës gjermane, por ta nuk shkojnë më tutje se sa historia greke, do me thënë e lashtësisë. Po kështu edhe një tjetër studius, Vincenzo Gioberti, i cili thotë se Shqipja është folur para pushtimeve deukoliane, para se të formohej popullsia me emrin helenik. Dhe për Petrozhenjë, që unë e kam cituar, po e tha shumë mirë zonja Eva, edhe ai po të njëjtën gjë thotë. Tashi, çfarë korrigjimi i bëj unë historisë? Unë them kështu, nga studimet që kam botuar një 30 tema mbi lashtësinë, dhe të gjitha temat më kanë quar, si thoni në kohën romake, të gjithë rrugët të çojnë në Rom. Të gjitha temat më quan në faktin që gjua që paraardhësit tanë duhet të trajtohen, domethënë, në kohën kur lindi gjua, mendimet dhe besimi. Ky është një fakt shumë i rëndësishëm. Besimin e vut re që ky Zef Crispi e lidhi me gjuhën shqipe me Zotin. Po kështu dhe Pedrozhei e lidhi me besimin. Ai e trajtoi, domethënë, me besimin kristian, sepse nuk e njihte akoma besimin e pellaskëve. Por kristianizmi trashëgoi të gjitha ato të pellaskëve. Pra, gjuha shqipe, shqiptarët e kanë origjinën nga njeriu i shpellave. Këtë nuk e luan topi.
Këtë e vërtetojnë objektet arkeologjike, e vërteton gjuha, e vërteton besimi. Unë do ta vërtetoj këtë tezë time me 3 emra të gjuhës shqipe. Me emrin shqiptar ose Shqipëri, pra edhe me emrin kombë dhe me emrin bes. Tashi, emri shqiptar, Akademia jonë, si gjithmonë, e prapambetur, na kanë nxjerrë modele të reja dhe thotë që emri shqiptar vjen nga flas qartë. Domethënë, në fakt, jo e gjithë akademia. Një pjesë e akademisëve e thonë hapur që vjen nga Shqiponia. Tashi, figura e Shqiponjës nuk shihet thjeshtë, këtu është korrigjimi i dytë, që duhet të kuptojmë që gjuha shqipe është një gjuhë simbolike dhe besimtare. Çfarë kuptojmë me fjalën simbolike? Simbolike e thon filozofët europian, që është jo ajo që shohim direkt, po ajo që përfaqëson, domethënë përfaqëson një ide. Siç e shihni këtu, kemi faraonin Horos, edhe është veshur si shqiponjë. Pse është veshur si shqiponjë? Sepse mbreti në lashtësi ishte dhe prift. Prifti i parë në historinë botërore ka qenë Shqiponia. Prandaj ne Shqiponjën e gjejmë si simbol, duke filluar që tek fiset azteke, te Europa e lashtë, deri në Azinë e largët. Edhe në dinastinë e faraonëve, siç e shihni, ai është veshur si shqiponjë për të thënë që unë jam ndërmjetësi me Zotin. Ky djathtas e kemi në Persi. Është Persia e lashtë, siç e shihni, është me krah shqiponje. Edhe Selena, që ka qenë mbretëresha dhe priftresha e Dodonës në periudhën para Zeusit, është me krah shqiponje që gabimisht quhet Nike nga romakët, dhe vetë ky filozofi i shekullit të parë para Krishtit, Filona i Aleksandris, thotë Shqiponia është zoti i dytë dhe mençuria e tij. Pra, zoti i dytë sepse Shqiponia ka përfaqësuar në tokë Zotin. Dhe ishte syri hyjnor, në qoftë se ka lindur ajo që njihet syri hyjnor, e para e ka përfaqësuar Shqiponia syrin hyjnor. Ishte syri i Zotit. Tashi, u tha këtu që ka shumë emërtime shqiptare, është e vërtet. Këtu kemi paraqitjen e Shqiponjës, sepse duke qenë një figurë besimtare, dhe duke qenë që besimet e reja që është kristianizmi, ky ortodoksia, katolicizmi, islamizmi, thonë studiuesit e huaj që gjithçka kanë marrë nga besimi pellask. Dhe ja ne e shohim. Kjo është një monedhë e periudhës romake, shikoni ajo ka ato shigjetat. Shigjetat ishin mjetet me të cilën Zoti dënonte nëpërmjet Shqiponjës që ishte dërguara e tij. Edhe është edhe simboli i yllit. Ylli është po një simbol i Zotit, sepse Zoti nuk i shemra, nuk i thuhesh emri, po i thuheshin cilësitë. Dhe ai kishte mbi 300 emra, po ashtu dhe Perëndit. Ja dhe këtu kemi priftin e kishës ortodokse që e ka Shqiponjën në dy kokë, që është më e vonshme. Dua të evidentoj një fakt. Vërtet gjuha është simbolike dhe është besimtare, por tregonte edhe etnin. Simbolet mbaheshin të fsheta, domethënë nuk thuheshin se çfarë përmbajnë. Elita e dinte, elita fetare, por populli e dinte që kështu është dhe e nderonte sepse ishte një popull besimtar, nga një
material që kam lexuar unë mbi përqindjen e popujve të Evropës si besimtarë, Kosova dhe Shqipëria ishin nga të parët. Ndërkohë që shtetet shumë të zhvilluara e kishin 24% e të tjera. Tashi, dhe do ta mbyll me shqiponjën. Emri shqiptarë të huaj thonë se është i mesjetës. Mirë po, pjesa e lashtë që e ruan ky emër e ka brenda vetes që është ipe e dialektit çam. Ipe në dialektin çam i thon shqiponjës. Kjo është Selena, e marrë nga ishulli i Samotrakës. Ipe është vetë një ndërtim, domethënë nuk është një fjalë e plot, po janë dy fjalë që është një simbol ije që përfaqëson Zotin dhe pe është folja shikoj. Pra shqiponja është që shikonte Zotin. Prandaj ishte edhe ndërlidhësja, Mesia, si thonë. Neve themi që emri shqiptar nuk është i lashtë. Po harrojmë që dhe sot e kësaj dite është një zonë e madhe që quhet Epir, që është një shtrëmbrim i shkruesve. Në fakt shkruhet Iperi dhe këtë e gjejmë në folklor. Prandaj studiuesit e gjuhës nuk është thjesht që duhet të ndajnë fjalët, po duhet patjetër, si thot Giuseppe Catapano, të përdorin shumë shkenca. Domethënë, shkencën e folklorit, shkencën gjuhësore, po me dialektet, se dialektet e mbajnë formën e lashtë. Se nuk mund të bësh historinë e gjuhës shqipe me standardin. Standardi është, për mua, nuk ishte nevojshëm ky standard që kemi sot, sepse shkurtoj shumë fjalë të dialektit, i ka hequr jashtë përdorimit dhe po harrohet gjuha e vërtet e shqiptarëve. Do kalojmë tash te fjala e dytë, që do na çojë po prap tek njeriu i shpellave. Pra, unë dua të vërtetoj këtë, që historia e shqiptarëve nuk duhet shtrënguar me aq sa dim ne nga mitet. Ne duhet të gjykojmë nga faktet. Sipas fakteve, shqiptarët e kanë origjinën nga fiset që kanë jetuar në shpellë që krijuan gjuhën, siç e tha ai Kristi, që gjuhën që krijoi Zoti. Në kohën që u krijua besimi, në atë kohë është krijuar dhe gjuha, bile mund të them që besimi ka lindur para gjuhës. Në atë kohë u formua ajo që ne i themi simbolika, dhe simbolet kishin karakter etnik. Prandaj nuk mund të themi që, siç thon studiuesit tashti, që në kohën e Skënderbeut u çfaq etnia e shqiptarëve. Nuk është e vërtet. Po Skënderbeu çfarë ishte? Nuk ishte dhe ai thoshte jam i period. Çfarë është i period? Do thot shqiptar. Se ipe i thon shqiponjës. Edhe simboli i shqiponjës nuk e krijoi Skënderbeu. Po ai njeriu i lashtë i cili vuri emrin ipe. Tash do kalojmë te fjala komb. Më falni se mund zërin. Fjala komb gjithashtu është e njeriu të shpellës. Në dialektin çam, se unë nuk jam kështu raciste të them ky i pari, ky i dyti. Unë them të dy dialektet janë shumë të lashta. Pa hyrë në histori, se po hyra në histori do them që dialekti çam është më i lashtë. Se Iperia, se fiset e para të Gegërisë quheshin ipe borealët, që Homeri thoshte janë shumë të lashta. Përderisa ishin ipe borealët, janë dy fjalë shqipe, shqipon të borës. Megjithatë, unë jam me parimin e Dimitër Kamartës, që thoshte të dy dialektet janë
dy gjysma të një sfere. Dhe gjysma nuk përfaqëson një fakt tamam shkencor. Duhet të jenë të dyja bashkë. Prandaj dialektet duhet të trajtohen si gjuhë shqipe. Jo të themi gek ose të ngrihem unë të them tosk. Tash fjala kom në dialektin të paktën unë kështu e njoh, se jam çame. I thonë lidhjes. Pra kur lidhin dy fije, thonin bë kom. Tash në këta studiusit gjuhëtarët tanë që kanë bërë standardin dhe që kanë bërë dhe fjalorin, thonë që kom do me thënë shtet. Ky është do me thënë të mos njohësh metodën e studimit të gjuhëve, edhe të historisë, se parimet janë pak a shumë të njëjta. Do me thënë ato bazë, se pastaj si pas profilizimeve. Andere, edhe Konica e shtronte këtë problem në kohën e tij. Thoshte janë 7 kushte për të studiuar një gjuhë. Unë nga Konica zgjodha 3 kryesore, që është njohja leksikore, njohja etimologjike, gjuhësore do me thënë, leksikore e fjalës, dhe njohja thelbësore është historiku i fjalëve. Çfarë është historiku? Ja kjo që po bëjmë ne, që po thellohemi te periudhat, shkojmë nga e sotmja tek pika zanafillore. Kjo është. Tashi, edhe kjo fjalë ka po atë natyrë që e kanë krijuar, sepse ata njerëzit e shpellave me kalimin e kohës, sigurisht që u zhvillua gjuha, doli edhe mendimi që krijoi, do me thënë shkencën e vet, filozofin, e kuptuan që çdo gjë ka ligje. Fakti që vlerësuan ligjin, e vlerësuan dhe për rregullin, do me thënë në marrëdhënie midis njerëzve, por dhe për shkencat. E pra, ligji në gjuhësi është për gjuhën shqipe flas gjithmonë, që është gjuhë natyrale e krijuar nga njeriu. Në kohën kur filloi të flas, është simbolike dhe besimtare. Çfarë përfaqëson nyja? Nyja përfaqëson lidhjen dhe, më fal, çfarë përfaqëson fjala kom? Fjala kom përfaqëson lidhjen që dy fijet. Po dy fijet, po s'bëre nyjen nuk lidhen. Pra, fjala kom duhet vënë barazim nyje, barazim lidhje. Po thot Petrozhei prandaj Petrozhei është një fjalor që duhet punuar jo vetëm gjuhëtari, po dhe historiani. Unë për shembull merrem me historinë e besimit, unë përdor Petrozhei, se ai ka gjetë ligjet. Ai thot kështu. Më falni. Lidhja, ai thot kështu, lidhja më e rëndësishme është ajo hyjnore, do me thënë me Zotin. Atëre, pse njeriu i lashtë filloi ta përdor fjalën kom? E përdor se ai ishte besimtar dhe donte të lidhesh me Zotin, se njeriu i lashtë ka qenë njeri i friksuar. Dhe prandaj doli ideja e Zotit, i mbrojtësit të tij. Donte një mbrojtës dhe u çfaq, do me thënë, nuk dua të futem në këto sqarimet. Shikoni figurën e Zeusit. Ai sipër ka një dorë dhe aty ka një lidhje, një rryp që e lidh. Këtu tashi ka kuptim simbolik, jo gjuhësor. Do me thënë, Zeusi, ashtu si gjithë mbretërit e lashtësisë, ishin krye priftrinj. E kemi patur, e kemi edhe në mbretëri në Angli, sot e kësaj dite. Pra, arkeologjia është mbështetëse e historisë dhe e gjuhësisë. Kalojmë, shikoni periudhën romake. Ka në mes lidhjen që s'ka asnjë funksion tjetër përveç besimtare. Kjo tregon
që romakët kanë qenë shqip folës. Jo, më falë, kthej prap. Romakët, me një fjalë, fiset që themeluan në Romën, kanë qenë shqip folës, sepse edhe në legjislaturë, edhe në fjalorin e administratës, edhe në të arsimit, kudo në të besimit njëherë, gjuha shqipe është plot. Kjo tregon që ata që themeluan Romën ishin fise të ardhura nga Gadishulli Pellazgjik. Kjo lidhja tjetër, këtu është një monument që unë e kam fotografuar në Muzeun e Durrësit, dhe fatkeqësisht arkeologët tanë nuk e din këto kuptime dhe thonë janë zbukurime. Ky monument tregon që ai që është varrosur do jetë një prift ose një familje shumë e fisme e qytetit, prandaj i vëllitsen, do me thënë ka lidhje me Zotin. Kalojmë tek tjetra. Shikoni, kjo është nga dinastit. Ky është një faraon i cili ka një lidhje dhe mbrapa ka nyen. Ka dy shpjegime kjo, që as egyptianët që ku bëhen këto vizitat nuk din t'i shpjegojnë, sepse kjo është një besim pellazg që ata nuk e njohin. Dhe kjo tregon që ky faraon prift është i përfaqësues i Zotit. Pra, këtu shohim një zhvillim kohor që nga Shqiponja që ishte priftresha e parë, kaluam te Horosi që ishte njeri të shtip, po me veshjen e Shqiponjës. Këtu kemi njeriun pa figurën e Shqiponjës. Kjo është për psikologët ose ata që studiojnë zhvillimin e shoqërisë njerëzore. Pra njeriu bëhet më fiton atë, si të thuash, besimin tek vetja. Edhe do arri momenti që do thot Zoti jam unë. Dhe tek faraonët ka ndodhur me faraonin Amenhotep, nuk e mbaj mend emrin, i cili e braktisi Shqiponjën edhe tha Zoti jam unë në tokë. Por vdiqja ai u kthye prap Shqiponja. Kalojmë tek tjetra. Tu prap kemi nga objektet egyptiane ku do shohim lidhjen dhe atë nyjen. Ja, këte kemi Horosin, shikoni ka dy simbole, që tregon që dinastit faraonike kanë qenë fise Atlantide. Kur u përmbyt Atlantida, do me thënë ata që shpëtuan, morën, do me thënë, ca në veri, ca në jug, po një pjesë e mirë shkoi nëpërmjet Kipros në Afrikë. Afrika ishte atëre një vend shesh dhe ndërtuan këtë, si që shihni, koka e Horosit është e Shqiponjës, në brez ka nyen, ka dy simbole të shqiptarve, të besimit shqiptar të Shqiponjës dhe nyen që është e besimit po të Dodonës. Kalojmë pra. Tashi, këtu kemi po nyen të gjithë mbretërit e lashtë e vinin këtë lidhsen, se për t'i treguar, shiko, si sot ushtria ka simbolet për treguar rangjet e veta, kështu janë përdorur simbolet besimtare. Ky është një mbret, ka qenë edhe kryeprift. Por shiko sa gje bukur, ajo vajza që është kështu nga mbrapa, është një arbreshe e Italis. Imagjinoni, është e shekullit 20 dhe ka nyen mbrapa. Nuk ka as një rol lidhje, është thjesht për të treguar si thua, ajo ka zbatuar zakonin e të parve, si themi neve. Zakonin, po ajo nuk e di që ajo nyje që ka vënë mbrapa ka kuptimin që jemi popull jemi bij të Zotit, se e kam lexuar në YouTube, pse ju shqiptarët, pse ne shqiptarët themi që jemi bij të Zotit. Ja, kjo është historia e krijimit të besimit, është vetë emriun
jemi i vetmi popull në botë që mbajmë emrin e Zotit. Se Shqiponia, si thosh ai Filone i Aleksandris, Shqiponia është Zoti në tokë. Pra ne që kemi emrin e Shqiponjës, ne jemi, edhe shqiptarët e thonin, jemi bitë e Shqiponjës. Atëre jemi bitë e Zotit. Kristianizmi e mori këtë për ta vënë, do me thënë këtë, si të themi, epitet, e mori për qëllimet e veta. Edhe kapelja e papës lëshon dy bishta, se njën e ka brënda aty. Po të shohim Shtjefën Gjeçovin, fotografi, ka të rrypin, që është e besimit franceskan, ka me 3 nyje. Kjo është, si thua, një fantazi e arkitektit, po dhe besim, sepse ndërtimi gjithmonë i vinte ndonjë simbol për të thënë që ose do ishte ndonjë ndërtim, ndonjë tempull, ndonjë objekt, do me thënë fetar, edhe vinte këto simbole, sepse nyja tregonte lidhjen me Zotin. Prandaj kanë dhënë aty. Ose ka qenë ndonjë i pasur që donte ta hyjnizonte shtëpinë e vet dhe i vuri nyjen në shtyllë, do me thënë jam një shtëpi e mbrojtur nga. Kalojmë tek tjetra. Shikoni, jemi në periudhën e mesjetës. Figura e parë vazhdon të ketë nyjen. Dhe jemi në shekullin e 20 dhe papa ka nyjen e besimit të arbërve. A e di vallë papa këtë gjë? Që ky është besimi hënor i Dodonës? Unë mendoj që e di, sepse Vatikani ka erudit, do me thënë të famshëm, por populli nuk e di, edhe shqiptarët, që janë trashëgimtar të këtyre fiseve që nga shpella, dhe kanë dhe emrin të besimit të njeriu të shpellës, kanë dhe simbolet e njeriu të shpellës, nuk e din këtë. Dhe kjo është faj i gjithmonë i institucioneve, sepse është një fat i madh që studiuesit e rinj tashti i janë futur lashtësisë. Edhe, do me thënë, shqiptarët tashi po marrin informacion. Tashi do kalojmë te pika e tretë, emri i tretë. Kjo që lexojmë këtu, kjo figurë është perëndia më e lashtë e dinastive faraonike. Edhe ka emrin Bes. Asnjë gjuhë në botë nuk e di se çfarë kuptimi ka emri Bes. Dhe faktikisht, në të gjitha studimet e mia, mund të them pa egzagerim që 70% e atyre thuan që është greke, në fakt shkruhet greqisht, është si të këndoj unë një këngë turke, po duke e lexuar shqip. Edhe këta gjen një fjalë të lashtësisë, e shikojnë në mit çka kuptimi ka, e shkruajnë në greqisht dhe thonë është fjalë greke. Në fakt, nuk është thjesht ta shkruash me fjalë greke. Unë nuk kam ndonjë problem në qoftë se ata i shpjegojnë në kuptimin simbolik dhe besimtar. Se ajo gjuha e lashtë është gjuha e besimit dhe e simboleve. Këtu prap kemi Horosin. Horosi ka qenë mbreti i parë që nisi dinastitë e faraonëve. Shikoni që Horosi sipër ka kokën e perëndis Bes. Pra, në qoftë se Horosi i përket periudhës së Atlantidëve, perëndia Bes mund të jetë Atlantidi më i lashtë, do me thënë, brezi më i lashtë i Atlantidëve. Edhe këtu po ashtu është pse e vë, për të thënë që ndërmjetësi Bes ka qenë perëndia, shikoni ka dhe krahët e Shqiponjës sipër, nuk i lëshojnë simbolet.
është tipike e fisëve të lashta që i kanë simbolet. Mund të them dhe besimet e reja. Po të vesh në kish, e ke Shqiponjën gjithandej, sidomos në kishën ortodokse. Por dhe kisha katolike. Edhe froni i papës më duket ka figurën e Shqiponjës. Nuk e di të qartë se ka disa fronë. Kalojmë tek tjetra. Këtu është pasqyrimi i një monedhe dhe është Perëndia besë dhe nga ana tjetër është kau. Kau ka qenë simbol kultik i besimit hënor. Dhe kau është simbol i lebrëve. Se unë tashi po punoj temën e lebrëve dhe kau, domethënë fjala lap vjen nga lop. Edhe kau është familja e lopës. Tashi ndodh nga një herë dhe duhet të jemi të kujdesshëm që në një shtet tjetër, në një periudhë tjetër historike, mund të kesh dy emra njësoj. Atëre, do kërkosh historikun e këtij. Dhe historiku i Perëndis Bes ishte tek libri i të vdekurve, që ka dinastia e faraonëve. Çfarë thot libri i të vdekurve për Perëndin Bes? Ai nuk ka thënë se çfarë ka parë. Nuk ka përsëritur se çfarë është thënë në shtëpinë e Zotit me fytyrë të panjohur. Pra, një njeri që nuk tregon çka ka parë dhe çka ka dëgjuar, ka dhënë besën. Pra, kjo e shpjegon që kjo fjalë është e gjuhës shqipe. Nuk është e ndonjë koincidencë rastësore. Me Perëndias Bes përfaqësonte shumë veti, domethënë. Një nga vetit karakteristike të kësaj perëndie ishte mbrojtja. Fakti që kur jep besën është një fakt sigurie. Prandaj dhe mbrojtja hyn po në detyrat e tij. Ai mbronte faraonin dhe familjen e tij. Më vonë, sepse dinastit kanë një kohë të gjatë shekullore, shumë shekullore, por këto Perëndia Bes ka ndjekur gjithë dinastit. Dhe edhe në Itali është gjendur statujat e vogla të këtij perëndi, sepse perëndit bëheshin figurina të vogla dhe çoheshin te vendet ku bëheshin lutjet. Dhe çuditërisht është gjendur në një shtëpi te shtëpit Albani, që është ajo zona ku ishte familja Albani. Në krahun tjetër kemi po Perëndin Bes, por është tek piramidat. Vini re që e ka gjuhën për jashtë. Ka dhe nyen në mes si Orosi. Domethënë, ai ishte edhe prift. Tashi problemi është i gjuhës jashtë. Këtu do shpjegoj edhe për shqiponjën. Pse shqiponja e ka gjuhën jashtë? Gjuha, sipas Biblës, kur studioj gjuhët dhe besimin, unë i lexoj të tëra besimet. Kështu që në Bibël thuhet, gjuha është fjala, po fjala është Zoti. Në Bibël. Pra, kur një objekt, se këta faraonët edhe kafshët hyjnore u nxirrin në gjuhën jashtë për të thënë që është hyjnore. Dhe këtë Bes, ky Perëndia Bes, ja ka nxjerr gjuhën jashtë për të thënë që kjo është perëndi hyjnore. Po dhe në Indi, po të shohim perëndit, e kanë gjuhën jashtë. Kjo tregon për hapjen e ndikimit pellask si në gjuhë, po dhe në besim dhe në simbole. Unë kur kam studiuar Perëndin Bindu, që ishte në Iliri, më del fjala bindu
më thoni kur duhet të mbaroj. Më del fjala bindu në Indi, ishte Zoti. Zoti kishte emrin bindu, po gjithmonë duke patur atë merakun që mos është një rastësi, ose për të vërtetuar që na ka ardhur nga India, se ne themi gjuhë indo-europiane, unë nuk jam dakord me këtë emërtim, se tek ne nuk ka ardhur asnjë gjuhë indiane, kurse në Indi ka vajt shumë gjëra, për shembull kur ka vajt Aleksandri i Maqedonisë në Indi, priftërinjtë i thanë 2000 vjet para te kanë ardhur vëllezërit e tu. Kështu që Zoti në Indi quhesh bindu. Atëre pash simbolet, qa simbole kishin dhe është periuda e sanskritishtes, prandaj sanskritishtja ka shumë fjalë shqipe. Më njoftoni kur duhet ta mbyll. Mirë po, se mund ndërprej ajo idea. Pash simbole, 80% e simboleve të bindu ishin po simbole pelazge. Kështu që në qoftë se është për të mbyllur, se unë mund të vazhdoj prapë. Po, ja dhe 1 minutë po që se keni mundësi që ta mbaroni, zonja Fatbarda? Po, po. Unë do ta mbaroj me atë titullin që i dhashe. Nisa me atë thënien, titullin shumë të mirë që e kish gjetë në Kostillo, që duhet korrigjuar historia. Dhe do mbaroj me këtë, që origjina e shqiptarëve nuk fillon me pelazgët. Nuk fillon as me Atlantido-pelazgët që janë baballarët e pelazgëve. Fillon me njeriun e shpellave dhe këtë e vërteton gjuha, e vërteton besimi, e vërtetojnë objektet arkeologjike, e vërteton etnografia jonë dhe gjithçka që ka arkivi i shqiptaro-arbërve. Faleminderit. Thank you so much, Professor Demi, for your interesting presentation, and we wish you success in your valuable work. Duke ju falenderuar për këtë kumtes të vyer, profesoresh, ju urojmë suksese në punën tuaj shumë të vlefshme për përhapjen dhe rritjen e shkencës historike mbi popullin më të lashtë europian të duke dokumentuar deri më sot, mendoj. And I have the honor now to welcome our next speaker, Professor Emeritus, Professor of Anthropology, Senior Researcher, 40 years of experience in teaching at the university level, 50 years of experience in academic scientific research, decorated by the President of Albania for the civil merits, Professor Aleksandar Dima, European University, Tirana, Albania, to deliver the speech on the topic, the origin of the Albanian people in the lens of historical cultural anthropology. Dhe tani kam nderin të prezantoj Profesor Emeritus Dr. Profesor Aleksandar Dima, 40 vjet eksperiencë në mësimdhënie në nivelin universitar, 50 vjet përvojë në kërkim shkencor akademik, dekoruar nga Presidenti i Republikës për merita qytetare, për të mbajtur kumtesën mbi temën prej ardhja e popullit shqiptar në optikën e antropologjisë historiko-kulturore. We welcome Professor Aleksandar Dima. Floor is yours. Fjala është e juaja. Të nderuar miq të pranishëm, falënderimi i parë shkon për zonjën Elonia Lasku, e cila më ftoi të marr pjesë në këtë forum shumë të rëndësishëm, që është simpoziumi i tretë me një titull shumë interesant. Kumtesa ime bën fjalë për prejardhjen e popullit shqiptar në këndvështrimin e antropologjisë historiko-kulturore. Dhe synon të ndriçoj me mjetet të shkencës së antropologjisë lashtësinë e popullit shqiptar, studimi mbi bazën e cilit mbështetet kjo kumtesë përqendrohet në 2 çështje kryesore. Slajdi tjetër. Slajdi. Slajdi i dytë, ju lutem. Apo nuk ndigjohen? Okej, pra, studimi mbi bazën e të cilit
mbështetet kjo puntesë, përqendrohet në dy çështje kryesore. E para, ty lutem, përpara kësaj. Së pari, në strukturën slajdi numër 2. Okej? Së pari, në strukturën antropologjike të shqiptarëve të sotëm, këtu do të diskutohen tiparet gjenetike dhe vendi i tyre në sistemet klasifikuese të popullatave evropiane. Mëtej analizohen shkurt disa nga elementet e kulturës tradicionale, të cilat kanë ndikuar në konsolidimin e varianteve lokale antropologjike. Së dyti, në referimin tim do të flitet për të dhënat antropologjike në skeletet njerëzore, të mbledhura gjatë ekspeditave në 60 site arkeologjike të vendit, të cilët u përkasin një harku kohor të gjerë prej epokës së Neolitit, pra mijëvjeçari 6 para Krishtit, deri në fillim të shekullit 20. Në këtë pjesë do të diskutohet evolucioni i tipareve antropologjike në trevat e banuara nga para-ilirët, nga ilirët dhe deri tek arbërit e mesjetës, duke përfshirë proceset që kanë shoqëruar transferimin biologjik dhe kulturor deri në shekujt e formimit të kombit shqiptar. Nga ulëmtimet e sotme të deri tanishme, është mbledhur një material antropologjik statistikisht i besueshëm në grup popullatat vendase të ngulura prej së paku 5 brezash, që janë banor të rrethinave tipike të zonave të mëdha etno-kulturore. Slajdi tjetër në vazhdim, ju lutem. Të shpjegojmë në rregull. Atëherë, në pjesën e sipërme, në pjesën e malësisë ose të Alpeve shqiptare, kemi kufirin e Drinit që ndan, si më thënë, nga kufiri shtetëror, ndan dy grupe të mëdha popullsisht malësore, që janë Malësia e Madhe, numri 1, pra në veri perëndim, dhe Malësia e Vogël në veri lindje, midis cilave hyjnë disa grupe të vogla popullsie që kanë marrë emërtimin Dukagjin i ri, sepse këto janë të ardhur prej brezash nga pjesa e mëposhtme, pra e kanë kapërcyer Drinin dhe janë vendosur midis dy pjesëve të Malësisë. Pra kemi njëshi Malësia e Madhe, treshi Malësia e Vogël ose Malësia e Gjakobës, numri 2, siç folëm, janë të ardhur, kanë kapërcyer Drinin prej brezash dhe janë vendosur midis grupeve të Malësisë, dhe për këtë arsye quhet Dukagjin i ri. Mëtej, midis Drinit edhe Matit, janë në perëndim fushat bregdetare veriore, në qendër Dukagjini, në kuptimin e mirëfillt të fjalës, dhe mëtej pastaj, mbas midis Matit edhe Shkumbinit, fush Gegnia, midis Shkumbinit dhe Vjosës, Myzeqea në perëndim dhe Toskëria në lindje, Labëria mëtej, poshtë në kufirin jugor të lumit të Vjosës, dhe mëtej në fund fare pjesa e Çamërisë, që unë kam dhënë këtu vetëm pjesën që i takon kufive të shtetit shqiptar, sepse Çamëria tradicionalisht zgjatet deri shumë thellë në pjesën veri perëndimore të Greqisë. Slajdi tjetër, ju lutem. Nga analiza formale e dy sistemeve të tipareve antropologjike klasike, gërshëtimi i këtyre tipareve veri-jug tregon qartë që ka një afri të dukshme, këtu në majtas keni pjesën mashkullore, pra subjektet mashkullore, dhe djathtas subjektet femërore, të analizuara nëpërmjet analizës multidimensionale, dhe po të shikohet këtu, natyrisht vizualisht nuk bie në sy asnjë ndarje tipike midis veriut dhe jugut, e vetmja vijndarse, ta quajmë kështu konvencionale, midis grupeve të dy komplekseve të mëdha etnokulturore, vendoset pikërisht në veri të lumit Shkumbin, gjë që përputhet pak a shumë me kufirin tradicional midis dy grupeve të mëdha dialektore. Në epiqendër të këtij afrimi, veri jug po themi, qëndron
i ashtu quajtur tipi dinarik i autorëve klasik, të cilin unë e kam quajtur tipi adriatik, meqense shtrirja e tij nuk është aq e vogël sa që ka qenë në fillim të klasifikimeve klasike, po themi, ose të më përparshme të autorëve të ndryshëm. Pra, nuk kufizohet ky tip vetëm në Alpet dinarike, as në Alpet shqiptare, por vazhdon gjatë gjithë territorit të Shqipërisë së sotme, të paktën kështu na thonë të dhënat antropologjike, në pjesën e Maqedonisë Perëndimore, kalon më tej poshtë, mbas kufirit shtetëror të jugut, kalon deri në veri perëndim të Greqisë dhe në krajinat juglindore të Gadishullit Apenin që lagen nga deti Adriatik. Kjo është arsyeja pse unë në studimet e mia, krahas tipit atë që e quajmë tipi dinarik klasik, unë përdor edhe fjalën tipi Adriatik. Në Shqipëri, ky tipi Adriatik ose dinarik i autorëve klasik, është mbi zot të Rusës, natyrisht, dhe është ndikuar dukshëm edhe nga disa veçori në kulturën vendase, sidomos në aspektin e lidhjeve martesore, slajdi tjetër ju lutem, në aspektin e lidhjeve martesore, të cilat janë realizuar tradicionalisht në një rreth të ngushtë zonal. Në këtë pamje këtu në këtë slajd, po të shikoni, unë kam dhënë si shembull ato rrethina tipike të krajinave të mëdha etnokulturore që diskutuam më përpara, dhe me shenjat të bardha janë lidhjet martesore jashtë fshatit dhe jashtë rrethinës. Ato që janë midis të zezës dhe të bardhës lidhen me një cikël lidhjesh martesore që nga ana e babait ose nga ana e nënës janë brenda kufirit të rrethinave tipike, ndërsa ato që janë krejt të zeza, me njollë të zezë, mund të jenë nga martesa brenda fshatit, po natyrisht midis fisëve të ndryshme, sepse gjenetikisht ne nuk kemi bërë studime në qytetet e mëdha, se qytetet janë panmiktike, kanë martesa të përziera. Këto janë zonat tipike, relativisht të izoluara, që kanë përdorur një cikël rigorozisht të kontrolluar të lidhjeve martesore dhe mendojmë që edhe kjo është një nga faktorët kulturor që na ka çuar edhe në identifikimin e disa varianteve lokale të tipit adriatik. Kalojmë ke slajdin tjetër, ju lutem. Kaq për sa i përket pjesës së parë lidhur me tiparet antropologjike të shqiptarëve të sot. Në pjesën e dytë të kundesës do të parashtrohen në mënyrë të përmbledhur të dhënat antropologjike dhe kulturore që mbështeten në studimin e mbi 800 skeleteve njerëzore, të mbledhura, siç e tham edhe në fillim të kundesës, gjatë ekspeditave arkeologjike në 60 site, qofshin këto kodërvare, vendbanime, vareza të dysta, kështjella, qimitere e tjerë, që i përkasin, siç e përmendëm, një arku të gjerë kohor prej epokës së Neolitit, pra mijëvjeçarit 6 para Krishtit, deri në fillim të shekullit 20. Ti marrim shkurtimisht sipas epokave ose sipas periudhave tiparet si ka ndodhur evolucioni i tipareve antropologjike. E fillojmë me Neolitin e ershëm. Me Paleolitin, neve nga Paleoliti nuk kemi deri më sot, nuk kemi të dhëna skeletike që mund të flasim për tipin antropologjik para, si thua, para epokës së Neolitit. Neoliti i ershëm përfaqësohet më së miri në material nga skeleti, nuk e di këtu në Shqipërinë mund ta përdorim këtë, nuk e përdorim dot. Nga një skelet të zbuluar në vendbanimin e Podgorijës, në rrethinat e Korçës, nuk e di si punon ky mausi, po duhet të na ndihmoni juve. Pikërisht këtu, në Podgorije, në rrethinat e Korçës, nga të gjitha tiparet matëse dhe përshkruese, ky skelet rrjeshtohet në taksonin mesdhetar klasik. Çdo të thotë mesdhetar klasik, kokë gjatë, me një dolikocefali që e përdorim neve si term antropologjik të moderuar, dolikocefali, pra kokë gjatë si thua, por dolikocefalia është ende e moderuar dhe skeletet kanë një pamje shumë të brisht, shumë gracile. Këto janë tiparet kryesore antropologjike që dëshmojnë përpraninë e një taksoni, e një rrjeti klasifikues të tipit të mesdhetarëve klasik.
Në gjetjet e periudhave pasarse, do më thënë shmbetet nga neoliti dhe deri në fund të neolitit, pra epokës së bakrit, edhe këtu kemi disa skelete interesante nga Cakrani në zonën e Fierit, është këtu, në qoftë se dallohet shigjeta, që i takon mijëvjeçarit 4 para Krishtit, dhe Maliqit në Korç, në qoftë se ndiqni shigjetën, që i takon gjysmës së parë të mijëvjeçarit të 3 para Krishtit, ku janë në vazhdim të skeletit të Podgorijes, edhe këtu kemi vazhdimsinë e atyre variacioneve të këtij qarkulli klasifikues, pra të taksonit mesdhetar klasik, veçse, pra duke filluar nga mijëvjeçari 4 dhe deri në mijëvjeçarin e 3, neve kemi aty këtu në skeletet e kësaj epoke, kemi dhe një prirje të lehtë për shkurtim të kokës, ndërkohë që donikocefalia, siç tham në fillimet e neolitit, ka qenë e moderuar. Këtu vërehet, pra mbas mijëvjeçarit 6, duke nisur nga mijëvjeçari 4 dhe 3 para erës tonë, kemi dhe një tendencë fillestare për një shkurtim. Pra jo ajo koka e stërgjatur, por fillon gradualisht që të shkurtohet. Kjo për sa i përket epokës neolit e neolit. Neoliti dhe e neoliti në Shqipëri, sipas mendimit tim, i takojnë padyshim erës, ashtu quajturës erës pelazgjike, që karakterizohet nga një homogenitet antropologjik dhe kulturor relativ. Gjithandej në trevat e Ballkanit, ku janë bërë gjetje arkeologjike, ku kemi gjetje arkeologjike përveç gjetjeve antropologjike, kemi vënë re që është e njëjta kulturë me disa variacione lokale, patjetër, një kulturë paqësore, por homogjene, e shpërndar gjithandej në territorin e Ballkanit. Dhe më duket ideja ime që kjo duhet i takojë, si thua, kjo lloj prirje e kësaj kulture uniforme, homogjene, me një shtrirje të madhe në gjithë gjetjet nga Ballkani, më flasë edhe për gjetjet skeletike edhe për te kufirit Shqipërisë, duhet i takojnë me shumë gjasa të ashtu quajturës erës pelazgjike. Kalojmë mëtej në një moment të dytë që lidhet me etnogenezën e ilirëve. Pikërisht etnogeneza e ilirëve daton në fillimet e epokës së bronzit. Do të thënë bëhet fjalë mbas mijëvjeçarit të 3, kryesisht mijëvjeçari i 2 para Krishtit, deri mëtej pastaj për të kaluar në fazat e mëvonshme, në mijëvjeçarin e parë, etj., siç do t'i shohim më poshtë. Pra, tipike për fillimet e bronzit, pra për fillimet e një etnosi para ilir deri tek etnosi i vërtet ilir, shembullin tipik e kemi nga Maliqi, pikërisht nga ajo faza Maliq 3A, ku na shfaqen elemente të reja kulturore, krejt të reja, sidomos në keramik, në teknologji, në forma dhe në dekorin e keramikës, e cila në treguesit më themelor dallohet katërcipërisht, ta themi kështu, nga kultura ose nga tiparet kulturore të neolitit, pra të epokës parase. Ky fakt nuk ka se si të shpjegohet me lidhje gjenetike apo me evolucion të brendshëm tipologjik, aq më tepër që këto elemente shfaqen në mënyrë të menjëhershme dhe papritur, çka tregon se kemi të bëjmë me prurjen e një elementi të ri etnik. Kjo vërtetohet më së miri nga skeletet e vareve qendrore të tumave nga veriu, nga Çinamaku i Kuksit, pikërisht këtu, vari qendror i tumave të Çinamakut, nga Pazhoku në qendër të Shqipërisë, pra në zonën e Belgjit, nga Dukati i Vlorës, nuk e di ku mund të jetë Dukati këtu, se nuk e shoh mirë, Dukati i Vlorës, dhe nga, po themi, nga vari qendror i tumës së Piskovës. Të gjitha këto datojnë nga fundi i mijëvjeçarit të 3 para Krishtit dhe lidhen me disa variante të një taksoni, të një sistemi tjetër klasifikues që quhet taksoni Cro-Magnoid, që është shumë kokë gjatë,
pra me dolikocefali të shprehur, jo si në rastin e kafkës së Podgorijes, të epokës së Neolitit, dhe pikërisht me eshtra të forta, eshtrat e skeleteve pikërisht të kësaj faze, jemi në fillimet e bronzit të ershëm, dallohen jo më për brishtësinë e skeletit, por natyrisht për fortësinë e skeletit me tipare shumë të trasha, shumë karakteristike për kromanjoidët, për ata të ngjashmit me kromanjonin e famshëm të stadeve të ershme të evolucionit njeriu. Prej këtyre të dhënave, ne mund të hamendësojmë se tiparet e vjetra mesdhetare dhe konteksti i mënyrave të varimit do t'i përqasin këta skelete me banorët e stepave verilindore, ky është mendimi im personal, edhe mendimi i disa arkeologëve, mbi të gjitha i profesor Frano Prendit, të cilët gjatë lëvizjes drejt jugperëndimit, në fillimet ose në mesin e erës së metaleve, mbërritën deri në Danub dhe në viset fqinje ballkanike. Ky tip i ashtu quajtur proto-evropian ose kromanjoid, që qëndron në bazë të ndërtimit antropologjik të këtyre subjekteve, natyrisht që është një element i ri, i huaj për situatën antropologjike parake, do të thënë për situatën e kahershme antropologjike të Evropës juglindore, ku tiparet mesdhetare në kuptimin e gjerë të fjalës kanë qenë predominuese, bizotruese. Megjithatë, për shkak të materialeve të pakta që kemi ende në dispozicion, ne nuk mund të përcaktojmë ende me siguri lidhjen midis këtyre ardhësve të rinj dhe grupeve lokale vendase parake, pra të erës të ashtu quajtur pellastike, sidomos rrethanat kulturore të lidhura me faktin nëse ky element i ri neo-evropian ose indo-evropian, term ky i uazuar nga lingvistika, do të ketë asimiluar substratin e vjetër neolitik, fizik dhe kulturor, të quajtur konvencionalisht pellastgjik. E thënë me fjalë tjera, edhe kjo është një pikë kyçe që secili ka mendimin e vet. Unë kam mendimin tim si antropolog dhe këtë lloj mendimi e mbështes edhe në disa të dhëna kulturore nga gërmimet e kësaj epoke që janë kryer në, po themi, në Tuma, në kodërvaret e territorit shqiptar, që nga veriu pra edhe deri në jug të Shqipërisë. E thënë me fjalë tjera pra, a do të ketë qenë ky element përgjegjës për një popullim të ri, pra midis ardhësve dhe vendasve të erës pellastgjike? Më e udhës, sipas mendimit tim, do të ishte të pranoj një simbiozë, jo thjesht morfologjike, jo thjesht fizike, por edhe kulturore mbi të gjitha, e ardhësve me elementin e vjetër autokton. Kjo është struktura që neve na ka ndryshuar komplet nga era pellastgjike dhe që lidhet në fillimet e etnogjenezës së ilirëve. Në një periudhë më të vonshme, që i takon epokës ose periudhës së bronzit të vonë, jemi përpara një procesi të ri etnogjenetik që lidhet pikërisht me konsolidimin e etnosit ilir. Me këtë periudhë patjetër që lidhet halka tjetër e rëndësishme në procesin e formimit të tipareve antropologjike të ilirëve. Dhe këtu jemi përpara shfaqjes për herë të parë, pra në bronzin e vonë, të elementit dinarik ose adriatik të mirëfillt. Të dhënat tona dhe ato të autorëve të tjerë nga vendet fqinje, që kanë studiuar skeletet e kësaj periudhe, pra të bronzit të vonë, dëshmojnë që ose vërtetojnë që rajonet ilire, se ne e dim tashmë edhe nga referentët e mëpërpashëm, u tha qartë që ilirët kanë zënë një territor shumë të madh edhe kanë luajtur një rol historik shumë të ndjeshëm gjatë periudhave parahistorike. Atëherë, sipas të gjithë të dhënave, të përpunuara tashmë edhe me analizë multidimensionale, duke vënë në lidhje të dhënat antropologjike të skeleteve tona me ato të vendeve fqinje, që janë studiuar tashmë nga periudha e bronzit të vonë, duket se
Këtu fillon shfaqja e vërtet e tashmë tipit dinarik ose adriatik. Prirja drejt varianteve dinarike ose adriatike zhvillohet më tej gjatë epokës së hekurit, kur shfaqen skeletet e para adriatike të mirëfillta. Çdo kot adriatike, pra jo vetëm koka shkurtohet, jo vetëm skeletet nuk janë më të tipit kromagnoid me tipare të forta, por njëkohësisht krahas si thua shkurtimit të kokës, pra brakicefalis, jo dolikocefalia e dikushme, tash jemi përpara brakicefalis, por edhe me një qeshim në pjesën e mbrapme të kokës. Ky është tipi karakteristik adriatik ose dinarik klasik. Këte e vërtetojnë skeletet e tumësës patosit në Fier, nuk e di ku mund tjetë patosit tu, po pikërisht këtu, të patosit në Fier, që datojnë nga shekulli 11 deri në shekullin e 8 para Krishtit, dhe kafkat e lire nga Berati, Kuçova, Pëllumbasi dhe Katundasi, të cilat dëshmojnë pa asnjë ekivok që jemi përpara, pra në periudhën e konsolidimit të etnosit të lirë, jemi përpara një karakteristike tiparesh antropologjike të tipit ose të taksonit dinarik ose adriatik të mirëfillt. Në periudhat pasase, mbas epokës së hekurit, kjo prirje vazhdon pak a shumë në vijë të drejtë, në grupet e prapatokës sidomos, në grupet e prapatokës ilire, si në Ninç, në Kukës. Ne po marrim vetëm ato skelete tipike, sepse këtu kemi një artë në shumë shpërndarje vendbanimesh, po unë këtu po nisem vetëm për të shpjeguar në bazë të disa skeleteve që janë karakteristike për epokat e veçanta. Pra, kemi të bëjmë me grupet e prapatokës ilire në Ninç, në Kukës, në Arapaj të Durrësit, po marr raste tipike, në Bylis të Fierit, në Amantje të Vlorës, në Symiz të Korçës, në rrethinat e Korçës, deri në Antigone në Gjirokastra. Është pikërisht një zonë karakteristike me tipare tipike adriatike, sidomos në, po themi, në zonat e prapatokës ilire. Edhe ku edhe procesi i adriatizimit ose i dinarizimit të mëtejshëm vazhdon pa ndërprerje si një prirje që e ka fillimin në epokën parase. Ilirët përmenden, siç e dim tashmë nga historia, për herë të fundit në burimet e shkruara të shekullit 6. Edhe më parë, gjatë periudhës të ashtu quajtur të dyndjes së popujve, shekujt 4-6 të erës tonë, filluan të humbasin gjurmët e këtij grupi etnik të dallueshëm. Seritë shtrore të studiuara nga kjo periudhë vërtetojnë gjithashtu se nuk ka pasur ndonjë imigrim të rëndësishëm apo masiv në trevat shqiptare, përveç të ashtu quajturave dyndje barbare, të cilat kanë lënë gjurmë kryesisht në kulturën materiale ose në kulturën lokale. Disa elemente të kësaj natyre janë gjetur në Shqipërinë e Mesme, po themi edhe në Shqipërinë e Veriut, në Koman dhe në Ndroq, në afërsi të Tiranës. Nuk e di ku është Ndroqi këtu, se s'po e dalloj mirë. Mandej, edhe në disa serie shtrore të mëvonshme, diku nga shekulli 9-11, gjenden tipare të këtyre tashmë quajturave dyndje, po jo tashmë të dyndjeve barbare, por të lidhura me dyndjet e paraslave në një zonë shumë të ngushtë të Shqipërisë veriperëndimore, si në Lezhë edhe në Durrës, nga njëra anë, dhe mëtej në shekullin 11, po themi 12 ose 10-12, në pjesët e Shqipërisë juglindore, si në Skrapar, në Gostomic, në Shtik të Kolonjës, në Luaras të Kolonjës gjithashtu, apo jo, edhe në varezat të tjera që lidhen me kohën e pushtimit bulgar, pra dikur rreth shekullit 11. Ndërkohë që në veri të vendit, në mesjetën e hershme, natyrisht situata është e pandryshuar komplet, ne kemi serie shtrore të jashtëzakonshme,
nga Komani, nga Bukli i Mirditës, nga Shurdau, të cilat nga Vau i Des, të cilat dëshmojnë për një vazhdimsi gjenetike dhe pa migrime të dukshme. Ato që thamë lidhen me arsye historike, Shqipëria juglindore me kohën e pushtimit bulgar, ose Shqipëria e mesme, ndroqi, me ta shoqëruar dyndje barbare që i takojnë shekujve 4 deri 6. Pjesa e fundit e kumtesës lidhet me një epokë të mëvonshme historike dhe në pikpamje të antropologjisë historike, ngjarja më e rëndësishme gjatë mesjetës së hershme, pra shekujt 7-11, ka qenë ecuria me një intensitet të ri e procesit të dinarizimit ose të adriatizimit. Gjë që tregon që struktura antropologjike e grup popullatave përkatëse duhet këtë pasur një taban të përbashkët gjenetik, çka mund të vërtetohet gjithashtu nëpërmjet ecurisë kronologjike të tipareve antropologjike, që ke vorezat e veriut të vendit, ashtu edhe nga vorezat e juglindjes dhe të jugperëndimit të vendit që i takojnë epokës së, po themi, të mesjetës së hershme. Nga fundi i mesjetës së hershme, e këtej dëshmohet një rritje e pandërprerë e treguesit horizontal. Mund të kaloni në slajtin, jo në slajtin e parafundit, po në slajtin e fundit, se atë nuk e shpjegova. Ky është slajti i parafundit që tregon raportin e ilirëve në epokën helenistike dhe romake, por nuk i trajtova me Olsi, ajo e para, më falni, para kësaj. Sidomos në shekujt e fundit të periudhës helenistike, si shembull Durrësi dhe Apolonia, të cilët me humbjen e ndjeshmërisë ekonomike dhe të lidhjeve me metropolet e qyteteve greke, arritën për nevoja të tyre të mbijetesës, arritën të fusin në territoret e tyre, të fusin elementin ilir, i cili mbas shekullit të dytë të erës sonë bëhet pastaj dominus deri në fillim të epokës së dyndjes popujve. Nga fundi, kaloni ke slajdi i fundit, lutem, nga fundi i mesjetës së hershme, dëshmohet një rritje e pandërprerë e të shoqëruarit treguesit horizontal të Kafkës. Është një lloj treguesi shumë signifikativ për sa i përket ecurisë, evolucionit të tipareve të tjera antropologjike, lidhet me një lloj raporti midis gjerësisë dhe kundrejt gjatësisë së Kafkës. Po të shikoni këtu jemi në neolit, dolikocefalia moderuar, sepse brakicefalia fillon mbas shifrës 80 të këtij, po themi të këtij treguesi, mandej çuditërisht në fillimet e bronzit, thamë që bie kurba, sepse na futet një element i ri etnik, që mund të ketë, sipas mendimit tim, një ardhje ose preardhje nga zonat verilindore të Evropës, nëpërmjet Danubit kanë arritur një pjesë e këtyre subjekteve të futen edhe në territorat tona. E rëndësishme është që mbas mesjetës së hershme, diku midis shekullit të 10 edhe shekullit të 20, kemi një rritje galopante të këtij treguesi. Shikoni, do të krahasoheni me këtë dolikocefalin këtu, ose me këtë dolikocefalin e pastër në fillimet e epokës së bronzit, dhe rritjen e pandërprerë të këtij treguesi me një rritje akoma më të madhe mbas kalimit të mesjetës së hershme, pra në mesjetën e vonë, gjë që tregon padyshim një, si thua, një vazhdimsi gjenetike, morfologjike, po dhe kulturore, nga fillimet e mesjetës së hershme deri në, po themi, në vitet e para ose në shekujt e parë të mesjetës së zhvilluar. Natyrisht, në qendër të këtyre proceseve evolutive duhet të kenë ndikuar edhe disa faktorë lokale, edhe të natyrës kulturore, siç përmendëm ciklin e ngushtë dhe rigorozisht të kontrolluar të lidhjeve martesore, por dhe faktorë të tjerë lokal, pjesërisht të studiuar deri tani, por që kërkojnë edhe një shikim të mëtejshëm me argumente të reja në dobi të asaj hipotezës së famshme të vazhdimësisht iliro-shqiptare. Nga ana antropologjike nuk mundet të vërtetohet një vazhdimësi e pandërprerë
midis epokave para ilire, midis ilirëve dhe arbërve, po, sidomos në hinterland, pra në zonat malore të Shqipërisë, po jo në gjithë territorin e Shqipërisë. Ndërkohë që vazhdimësia, evolucioni është i pandërprer nga fillimet e mesjetës së hershme deri në vitet e para të shekullit 20. Ju faleminderit për vëmendjen. Thank you, Professor Dima, for this interesting presentation. Very great graphic in here. Like it says, we have to measure things and then we can manage. Do me thënë shumë faleminderit, Professor Dima, për prezantimin tuaj interesant. Ashtu siç thuhet, duhet që të masim dhe pastaj e menaxhojmë problemin. So these things will shed light on the anthropology field also. And these are all the presentations for this second part of this symposium. And I'll let our talented Mrs. Changa to continue with the third part of this symposium. Dhe tani, to ishin dhe prezantimet për pjesën e dytë të këtij simpoziumi dhe do t'ja jap fjalën moderatores tonë të talentuar Mrs. Changa për të bërë prezantimin edhe të pjesës së tretë. Mund të bënim një 5 minutë, po meqense po jemi pak behind, so besoj që të vazhdojmë. Faleminderit zonja Lasku. Mirë se vini në pjesën e tretë të këtij simpoziumi. Me kënaqësi do të prezantoj tashmë në vijim punën dhe kumtesën e zotit Muharrem Abazaj, gjuhëtar, studiues, autor i njohur. Profesor Abazaj ka mbrojtur gjithashtu tezën e prejardhjes së ilirëve nga pellazgët dhe gjuhës shqipe nga pellazgjishja dhe ka botuar librin e tij të fundit në mbrojtje të kësaj teze, Fjalorin krahasues pellazgjisht shqip. Vazhdimësia e gjuhës pellazgo-iliro-shqiptare është tema e referatit të tij dhe zonja Lasku do të na ndihmojë për ta lexuar fjalën e profesor Abazaj. Honored to introduce now the work and the presentation of Professor Muharrem Abazaj, Albanian linguist, researcher and author of many studies, among them recent comparative vocabulary Albanian Pelazgian. His speech will focus on the Pelasgo-Illyrian Albanian language continuum. Very interesting. And Mrs. Lasku will read the speech of Professor Abazaj. Thank you, zonja Changa, faleminderit. Shqipja gjuha e vetme trashëgimtare e mëm pellazgjishtes. Ka qenë e përditshme ajo dita e cila u dha një lajm shumë të pritur shqiptarëve për lashtësinë e gjuhës dhe të kombit tonë. Ajo ju referua revistës prestigjioze Science, e cila publikoi para pak kohe një studim për lashtësinë e gjuhëve të realizuar nga Departamenti i Zhvillimeve të Gjuhësisë e Kulturës në Institutin Max Planck në Germany dhe Instituti of Evolutionary Anthropology të SBA-s, duke aktivizuar një grup gjuhëtarësh të përzgjedhur si dhe duke shqyrtuar të dhënat e deri tanishme për të gjitha gjuhët e familjes indo-europiane, duke përdorur analizat më moderne, ato të filogjenetikës. Është arritur në përfundimin se gjuha shqipe renditet ndër 3 gjuhët më të vjetra indo-europiane. Studimi ka patur një njohon të madhe në rrethet e gjuhëtarëve shqiptar, veçanërisht tek mbështetësit e prejardhjes së shqipes nga pellazgjishtja. Për ne studiuesit, mbështetës të palëkundër të tezës së prejardhjes së shqipes dhe nga pellazgjishtja, ky studim është një inkurajim i fuqishëm për të shpënë më tej studimet tona. Tashmë është e rëndësishme të arrijmë të sqarojmë se cili është raporti midis gjuhës shqipe dhe këtyre dy gjuhëve të tjera, si dhe raporti i tyre me burimin e përbashkët. Kjo është një çështje shumë e gjerë, por unë synoj që me këtë shkrim të hedh dritë mbi mbajën e icebergut. Për Djepin, vendin e lindjes së gjuhës parake, mëm të gjuhëve indo-europiane, ky studim ka bërë disa ndryshime krahasuar me studimet e mëparshme. Ai ndodhet më në jug të hipotezës së stepave të Kaukazit dhe më në verilindje të hipotezës anatolike. Kjo gjuhë, në periudhën e zanafillës së saj, ka qenë gjuha e një komuniteti fare të vogël. Duke qenë e lindur, ajo ka qenë në një stad shumë të ulët zhvillimi. Ajo është folur nga ky komunitet për një periudhë mbi 1000 vjeçar. Në këtë periudhë, kaq të gjatë kohore, ky komunitet do të jetë shumuar. Nga ky shumim ka lindur nevoja për të shfrytzuar më shumë hapësira të tjera, për të plotësuar më mirë nevojat bazë ushqimore. Kjo ka sjellë nisjen e ekspansionit të tyre në kërkim të tokave të reja. Grupe njerëzish me lidhje gjaku, fise, në fillim do të kenë përzgjedhur territoret më të afërta dhe gradualisht nga ky ekspansion janë krijuar vendbanime të reja. Të gjithë banorët e këtyre vendbanimeve të reja kanë patur si gjuhë atë që patën folur para shpërnguljes, gjuhën mëm. Duke kaluar një kohë të gjatë,
larg nga vendlindja e tyre, duke patur për herë më rrallë komunikimin me vendlindjen, duke filluar diferencat e gjuhës së tyre me atë të mëparshme të vendlindjes, gjuhën e mëmës. Këto diferenca kanë ardhur si rezultat i vetë natyrës evolutive të gjuhës, por mundet edhe nga zhvillime jo të njëjta të organeve të artikulimit të tingujve midis fiseve. Diferencat e gjuhës së këtyre fiseve me kalimin e shekujve janë bërë aq të thekshme sa të fitonin tiparet e një gjuhe të ndryshme nga gjuha mëm, por duke ruajtur prej saj elemente rrënjor bazë. Procesi i ekspansionit të fiseve është zhvilluar si një proces zinxhir. Çdo fis, kur shikonte se toka që ai kishte në dispozicion nuk arrinte t'i përballonte më nevojat e tij, shkëputej dhe krijonte diku tjetër vendbanimin e ri. Te ekspansion të pandërprer e favorizonte qendja bosh dhe e papopulluar e sipërfaqeve të mëdha të globit. Krijimi i këtyre vendbanimeve të reja, me kalimin e një kohe shumë të gjatë, shpinte gradualisht në krijimin e gjuhëve të reja, të cilat sot kanë arritur mbi 151 të tilla. Fisi i parë që është shkëputur deri se kanë qenë ai anatolianëve, i cili nuk ka patur nevojë të largohet shumë nga vendlindja, pasi ka gjetur kushte të përshtatshme për jetesë, po aty pranë vendlindjes në Gadishullin e Anadolit. Në periudhën e parë, e cila ka zgjatur me shekuj, është si të gjitha fiset e shkëputura dhe anatolianët kanë patur gjuhën e mëmës. Për gjuhët anatoliane, si më përfaqësuese është gjuha hitite, e perandorisë hitite. Por edhe kjo gjuhë, me zhdukjen e këtij civilizimi u zhduk dhe asnjë prej gjuhëve anatolike nuk flitet më sot. Nga gjuha hitite kanë mbetur mjaft mbi shkrime. Ato janë shkruar me një tip alfabeti të quajtur kuneiforme. Ka patur tentativa për t'i deshifruar, por nuk kemi të dhëna se cila ka qenë natyra e kësaj gjuhe. Duke qenë një gjuhë e vdekur, anatoliania nuk ndihmon as pak për të njohur gjuhën mëm. Fisi i dytë që shkëputet pas anatolëve ka qenë ai i tokarianëve. Tokarianët janë vendosur pak më larg vendlindjes, duke i shtrirë deri në Azinë Qendrore, në Xinjiang, territori i Kinës. Gjuha e tokarianëve, ashtu si anatoliania, ka qenë gjuhë e mëmës. Gradualisht dhe ajo është larguar nga gjuha mëm duke bërë një gjuhë të veçantë. Edhe tokarishtja është dukur. Janë gjetur mbi shkrimet të saj ku është përdorur një alfabet që rrjedh nga ai silabik i veriut indian Brahmi, duke quajtur Brahmi Dolikue. Janë bërë deshifrime, por nuk është arritur ndonjë rezultat që t'i shërbejë njohjes së gjuhës mëm. Duke qenë fisi i tretë që shkëputet nga gjiri i mëmës, ilirët albanët zhvendosen shumë më larg se dy fiset e shkëputura, më parë anatolianët dhe tokarianët. Ata lëvizin në drejtimin perëndimor, duke u shtrirë nga Mesdheu, Danubi dhe krejt bregu lindor i Jonit dhe Adriatikut. Përcaktimi i gjuhës Albanian, ilirien shqip, si gjuha e tretë me një lashtësi 7000 vjeçare, na jep mundësinë të shohim realisht lashtësinë e ilirëve në këto troje. Historiografia shqiptare i është përmbajtur tezës se ilirët kanë ardhur në këto troje aty nga fundi i epokës së bronzit dhe kanë gjetur këtu një popullsi para ilire. Mbi këtë fakt historik është mbështetur edhe gjuhësia duke e parë ilirishten si një gjuhë relativisht të re, por që ka përvetësuar një substrat nga gjuha e para ilirëve. Ky studim i fundit hedh poshtë të tezë dhe i sheh ilirës si themelues të vendbanimeve fillestare në këto troje, pra i sheh si autokton. Në kohën kur ilirët janë vendosur në këto troje, ata kanë patur si gjuhë të tyre atë që kishin edhe fiset e shkëputura para tyre, fiset anatoliane dhe tokariane, pra gjuhën mëm. Me kalimin e shekujve edhe ilirët shumohen dhe fillojnë të formojnë grupime, sipas lidhjeve të gjakut fise. Fiset të fuqishme ilire arrin të bëjnë edhe shtete, mbretëri, por tendenca e përgjithshme e tyre ka qenë pavarësia e fiseve, vetë qeverisja, prandaj dhe janë krijuar shumë fise ilire. Kjo tendencë pavarësie arrinte deri në përplasje midis fiseve. Pozicioni gjeografik bregdetar, pasuritë natyrore, të qenit urkalimi, lindje perëndim, kanë qenë shkak e sulmeve të parreshtura të popujve të tjerë për t'i pushtuar këto territore. Këtij rebeshje hordisht të huaja, shumë fise ilire nuk arritën t'i rezistonin. Gradualisht ata u asimiluan, duke mos ruajtur as gjuhën e tyre. Këtij rreziku permanent me pushtime dhe prapshlirim arritën të bëjnë ballë vetëm pak fise ilire si arbrit, dardanët, përgjithsisht ata ilirë që banonin në trojet ku sot flitet shqip, duke mos shkulur asnjëherë nga trojet e tyre, duke ruajtur kështu të paprekur edhe gjuhën e tyre. Shumë popuj të tjerë, si helenët, latinët e të tjerë, gjuha e të cilëve rriten nga e njëjta gjuhë mëm me fiset që përmendëm më lart, filluan të vënë dorë mbi gjuhën e tyre të mëmës. Ata përdorën mjete gjuhësore artificiale për t'i bërë gjuhët e tyre flektive, vunë dorë edhe në shkrimin e saj.
hartuan alfabete të veçanta, por mbi bazën e alfabetit të gjuhës më. Nuk përdorën më shkrimin linear si të gjuhës më, por fjalët i ndanin nga njëra tjetra. Këto gjuhë u bën gjuhë të administratës dhe kulturës. Ato mësoheshin në shkolla. Fiset i lire, ajo pjesë e tyre që nuk ju nënshtrua asimilimit të pushtuesve, ata që banonin teritoret ku sot flitet shqip, nuk bën ndërhyrje në gjuhën e tyre. Ilirët ruajtën po atë gjuhë të mëmës, ashtu si ishte, barbare, si e quante atë Herodoti. Nuk arritën të bëjnë një alfabet të vetin, por për përvoja dokumentash të shkruara kanë përdorur alfabete të gjuhëve të tjera, më shpesh të greqistes së vjetër dhe latinishtes. Edhe pse gjuha e arbër dardambe, si çdo gjuhë ishte në evolim të vazhdueshëm, duke mos patur ndërhyrje njerëzore, ajo vazhdoi të ruaj pa ato tipare të gjuhës mëm për një kohë shumë të gjatë, pa patur siguri për kohën e saktë, por edhe gjuha e arbër dardambe filloi të ketë një evoluim më të shpejtuar. Filloi të vërë në përdorim elementet gjuhësor, parashtesa, prapashtesa e të tjerë, duket të ketë ndodhur pas shekullit të 10. Por ndryshe nga gjuhët e tjera, këto elemente gjuhësore të shqipes lindën natyrshëm, pas një ndërhyrje artificiale, të dala nga vetë burimi i gjuhës së lashtë të saj. Kështu si parashtesa, prapashtesa, mbaresa e tij e të tjerë kanë dalë nga vetë fjalët njërokshe të vetë gjuhës së saj të lashtë, të gjuhës së mëmës. Shembull, parapashtesat atë e numrit shumë të emrave, arat, fushat, kodrat, pishat e të tjerë ka trajtën e emrit atë, baba, të gjuhës së lashtë të tyre. Këta faktorë që përmendëm shkurt më lart kanë bërë atë që gjuha iliro-shqipe të ketë ruajtur një vazhdimsi të pandërprerë, të ketë mbetur një gjuhë e pavdekshme dhe të ruajë më mirë se si motrat e saj më të mëdha, atë anatoliane dhe tokarishte, tiparet e mëmës së tyre. Si e tillë, gjuha shqipe është gjuha e vetme që drashëgon tiparet esenciale të gjuhës më. Po cila ka qenë kjo gjuhë më? Cili popull e ka folur atë? Autorët më të hershëm të antikitetit, duke përfshirë edhe Homerin, janë shprehur se populli më i vjetër është ai Pellazg. Mbi këtë bazë, termi Pellazg dhe gjuha pellazgjishte kanë zënë vend prej kohësh në literaturën botërore. Nisur nga kjo, dhe ne i përmbajmë tezës se gjuha parake, gjuha mëm, ka qenë ajo pellazge. Duke qenë se gjuha iliro-shqipe është e vetmja gjuhë e vjetër që vazhdon të jetë e gjallë, na jep mundësi reale për të njohur gjuhën mëm, pellazgjishten e lashtë. Prej kohësh shumë studiues kanë arritur në përfundimin se emërtimeve ndanimesh malesh, lumesh, fishesh, perëndish, personash e të tjerë të një hapësire territoriale shumë të gjerë, të banuar nga fiset e para, të shkëputur nga trungu mëm, të cilët flisnin të njëjtën gjuhë, atë pellazge, në vende të ndryshme dhe periudha shumë të lashta, kuptohen vetëm me anën e gjuhës së sotme shqipe. Por këto fakte, edhe pse e përmbajnë në vetvete këtë të vërtet, nuk janë të mjaftueshme për të provuar plotësisht vazhdimsinë pellazgo-ilire shqipe. Duhen materiale të shkruara, vetëm ato e kanë të regjistruar saktësisht natyrën e pellazgjishtes së lashtë. Dhe fatmirësisht materiale të tilla ekzistojnë. Në shumë vende janë në ruajtje një numër i madh mbishkrimesh të lashta dhe kemi mundur të deshifrojmë mjaft prej tyre. Këto mbishkrime janë gjetur dhe në hapësirat e gjera, duke filluar nga Azia e vogël, mbishkrimet frige, pellgu i Mesdheut, gadishulli ballkanik, në Itali, mbishkrimet etruske e gjetk. Mjaft mbi këto mbishkrime kemi arritur të deshifrojmë me gjuhën tonë, sidomos duke u mbështetur në trajtat arkaike të fjalëve të dialektit të gegnishtes. Një fakt i tillë tregon se në të gjithë këtë territor, në lashtësi, të gjitha fiset që janë ndarë nga trungu mëm kanë folur të njëjtën gjuhë, atë të mëmës, pellazgjishten. Tek të gjitha këto mbishkrime është përdorur një shkrim linear, pa ndarje midis fjalëve. Alfabet që është përdorur njihet në literaturë si alfabeti i Fenikas. Mbi bazën e këtij alfabeti, me disa ndryshime grafike, janë ndërtuar alfabetet e greqishtes së vjetër, latinishtes, slavishtes së vjetër e të tjerë. Materiali gjuhësor i këtyre mbishkrimeve na ka dhënë mundësi të dallojmë qartë tiparet kryesore të pellazgjishtes. Pellazgjishta i ka patur fjalët njërokore. Trajtat e tyre kanë qenë të ngurta, pasi ajo nuk i ka përdorur mjete gjuhësore të cilat u japin fjalëve ndryshueshmëri, siç janë parashtesat, prapashtesat, mbaresat, nyjet. Këto fjalë njërokshe të pellazgjishtes i kemi sot në gjuhën shqipe, ose gati identike, edhe ose si rrënjë të fjalëve, për shembull, a, asht, at, baba, am, nën, ar, ur, di, me dit, zi, i zi, keq. Një pasqyrë të plot të këtyre fjalëve njërokshe të pellazgjishtes i gjeni në fjalorin pellazgjisht shqip të botuar kohët e fundit. Si konkluzion, themi se kemi të bëjmë me një gjuhë të vetme pellazgo-ilire shqipe.
Në Zallafillën, në lindje të saj, ajo është quajtur pellazgjishte, nga emërtimi pellag i folësve të saj. Po këtë gjuhë, pellazgjishten e folën ilirët, prandaj u quajt ilirishte. Gjuhën e ilirëve e folën arbërit dhe më pas shqiptarët, prandaj u quajt arbërishte shqipe. Por kjo vijëmësi e pandërprer gjuhësore pellazgo-ilire shqipe ka qenë një evolim të pandërprer, që ka arritur në trajtën që ka sot gjuha jonë shqipe. Kjo na jep të drejtën që të quajmë gjuhën tonë shqipe si trashëgimtare legjitime të pellazgjishtes, të mëmës së gjuhëve. Për albanologjinë zyrtare, ky studim qesi një rrufë në qiell të pastër. Ai ka hutuar sepse ju aplasja të tullumbace skepticizmi dhe mosbesimi për lashtësinë e gjuhës dhe të kombit tonë. Me kokën ulur, ata duhet të mos humbasin më kohë, por të marrin masa për të organizuar sa më shpejt të jetë e mundur një kuvent të përmasave ndërkombëtare, me qëllim konfirmimin e kësaj lashtësie të gjuhës dhe kombit tonë të vënuar kaq shumë kohë vetëm për fajt të tyre. Faleminderit Elira. Faleminderit Elonia për leximin e kontributit të zotit Abazaj. Faleminderit zotit Abazaj për këtë kumtesë shumë interesante në simpoziumin tonë. Tani dëshiroj të prezantoj një tjetër studiues të njohur, zotin Anastas Shuke, kërkues shkencor, antar i Institutit Shqiptar të Shkencës dhe Shoqatës Ndërkombëtare të Asiriologjisë. Ai ka një kontribut të gjerë në prezantimin e ideve, botimeve dhe kumtesave lidhur me atë që ai e quan zanafilla e krenarisë shqiptare. Tema e tij sot fokusohet në origjinën e gjuhës shqipe si çështje themelore e albanologjisë dhe nuk mund thuaj më mirë dhe më bukur se sa kaq. I'm very happy and honored to introduce now Mr. Anastas Shuke, researcher, member of the International Association of Assyriology and the Albanian Science Institute. His speech will focus on the origins of the Albanian language as a fundamental question of albanology. Zoti Shuke, fjala është për ju. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve. Vetëm do doja që të më lejoni ta bëja një share screen sepse do më duhet që të tregoj më mouse dhe mbas është më vështirë ashtu. Ne në fakt ju dëgjoj me një si eko, nuk e di se pse. Unë ju dëgjoj më mirë, në fakt nuk e di. Mos ka ndonjë kompjuter tjetër ose ndonjë... Jo, sa që është... Ja po e heq për largoj edhe celulari. Po tani? Prap është kjo ekoja që e dëgjojmë në sfond, por nuk e di, nuk besoj që dikush tjetër të ketë hapur, jo, nuk shoh që dikush tjetër e ka hapur. Okej. Jo, dëgjohet shumë mirë, vetëm se ka një eko në sfond, edhe nuk e di se sa e lehtë do të jetë për të kuptuar. Megjithatë, mund ta fillojmë. Vetëm që do doja ta bëja vetë share screen sepse do të bësh Elonia, nëse mundesh ta bësh co-host apo mundem edhe unë? Mund të, yes, you can share, yes. Atëherë, sikur se dihet, çështja kryesore ose themelore e albanologjisë ka qenë dhe vjen të jetë origjina e gjuhës shqipe dhe përpasoj edhe vetë shqiptarëve. Kësaj pyetje nuk i dhanë ende një përgjigje definitive, përfundimtare, shkencore, dhe kjo mbetet si konsekuencë, për këtë arsye kjo mbetet si një çështje që është shtuar për zgjidhje ende dhe që duhet të plotësohet sidomos me zgjidhjen e saj gjeografike dhe kohore. Franz Bopi, që ka qenë një nga gjuhëtarët që ka themeluar shkencën e gjuhësisë në 1852, e përcaktoi vëndin e gjuhës shqipe me këto fjalë. Gjuha shqipe në elementet e saj themelor nuk ka ndonjë lidhje të ngushtë
dhe aq më tepër një lidhje varësie ose derivacioni me asnjë nga gjuhët indo-europiane motra në kontinentin tonë, pra në Europë. Më falni, zoti në- Shuke, më falni Po. vetëm një sekond, nga që e dëgjoj me një lloj eko dhe kjo bën shumë të vështirë për ta ndjekur. Mos ndoshta e keni në dy burime, në kompjuter edhe në telefon ose iPad, Jo, vetëm kompjuterin kam tani këtu. vetëm në kompjuter. Atëherë jeni në përgjim. Jepet një sugjerim që ndoshta duhet ul pak volumi i kompjuterit tuaj, zoti Anastas. Atëherë të kaloj një herë me kufje. Oh, Po tani Po, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë me perfekt. kufje. Faleminderit. Atëherë pra, Franz Bopi ishte gjuhëtari i parë dhe një nga themeluesit e shkencës gjuhësisë, 1852, që e përcaktoi vendin e gjuhës shqipe me këto fjalë: gjuha shqipe në elementet e saj themelor nuk ka ndonjë lidhje të ngushtë dhe aq më pak derivacioni me asnjë nga gjuhët e tjera të kontinentit. Gjuhët e tjera indo-europiane, kuptohet. Nga ky përcaktim i Bopit del në pa karakteri i izoluar i shqipes. Madje karakteri burimor i saj, meqense nuk rrjedh nga asnjë gjuhë tjetër, brenda familjes së gjuhëve indo-europiane. Pavarësisht nga ky përcaktim i Bopit, karakteri izoluar i shqipes nuk duket që të ketë ndikuar, të ketë shtyrë në të kaluarën në kërkime lidhur me lidhjet e saj me ndonjë gjuhë tjetër, midis të cilave më të mundshmet dhe më të afërta do të ishin ato të lindjes së afërt antike. Për arsye se që në fillimet e shkencës gjuhësisë, pikërisht ky është dhe thelbi i termit indo-europian apo indo-gjermanik, mendimi ka qenë që të tërë evropianët e kanë origjinën nga lindja. Drita vjen nga lindja, thot një autor. Në këtë fushë studimesh nuk është konsideruar si mundësi. Kjo fushë studimesh nuk është menduar si mundësi për studimet e shqipes, për përjardhjen e saj, ndërsa tradicionalisht tërë vendet evropiane e kanë pasur institucione të vendosura mirë që në fillimet e shkencës gjuhësisë para 200 vjetësh. Nga ana tjetër, në brenda shkencës së gjuhësisë vijon të mbetet i pazgjidhur problemi indo-evropian. Vendi, pavarësisht se ka edhe sot, edhe së fundi ka studime mjaft të thelluara dhe që kanë arritur në përfundime të caktuara për vendin ku ka ekzistuar ose nga ku është përhapur gjuha më indo-evropiane, përsëri ngelet një problem i pazgjidhur për çështjen e gjuhëve indo-evropiane. Në paralelizëm të plot me këtë, lidhur me çështjen shumere me të cilën unë kam mjaft vite që studioj, duke nisur që nga viti 2010, mbetet e pasqaruar dhe e pa përcaktuar çështja e ashtu quajtur shumere, e cila ka të bëjë me origjinën e shumerëve dhe të gjuhës shumere. Në lidhje me këtë, duhet patur parasysh se ç'ishin shumerët. Shumerët ishin, pozita e gjuhës dhe kulturës shumere ishte e tillë që njihet sot si djepi i kulturës perëndimore, i kulturës tonë. Gjithashtu, aty në Shumer njihen si shpikjet e para të gjitha përparimeve apo shpikjeve të sot që njihen sot të njerëzimit, që nga 5500 vjet më parë, duke filluar që me rrotën dhe shumë gjëra të tjera,
të cilat u kurorzuan si fillim dhe u dokumentuan me shpikjen e shkrimit. Shpikja e shkrimit është ajo që praktikisht tregon ose shënon fillimin e historisë. Historia nuk mund të jetë e tillë, histori pra, pa u shkruar. Tashti mund të shtrojmë pyetjen. Çfarë ndodh nëse një gjuhë domethënë gjuhë indo-evropiane, e familjes indo-evropiane, ka lidhje leksikore dhe strukturore gjenetike me shumerishtën? Kjo gjetje mund të na mundësoj që të klasifikojmë shumerishtën si gjuhë indo-evropiane, gjë që s'ka ndodhur deri sot, sepse shumerishtja klasifikohet si gjuhë tërësisht e veçuar, pa lidhje me asnjë gjuhë tjetër në botë. Duke e klasifikuar shumerishtën si indo-evropiane, ndoshta për shkak të kohës në të cilën ajo ka qenë shkruar, bëhet fjalë për 3500 deri, domethënë e shkruar dhe e përdorur nga 3500 para Krishtit deri në shekullin e 4 mbas Krishtit. Duke i dhënë kështu, duke e klasifikuar një gjuhë indo-evropiane shumerishtën, duke i dhënë një zgjidhje të vetme edhe çështjes ose problemit indo-evropian, për caktimin e vendit nga ku përhapën indo-evropianët dhe gjuha e tyre, dhe gjithashtu edhe çështjes problemit shumer, që shprehardhje ose çlidhje kanë shumerët. Nga ana tjetër, ky përfundim, kjo gjetje, do t'i jepte një zgjidhje përfundimtare edhe dokumentimit të shqipes, që trumbetohet shumë si shqipja e pa dokumentuar. Shqipja do merrte një dokumentim, domethënë zana fillor, sepse do të njësohej me gjuhën e parë të shkruar në botë, që konsiderohet gjuha shumere. Lidhur me sa thash më lart, dua të prek një problem konceptual për vështirësitë që hasen në pranimin e idesë së një lidhje të ngushtë midis shumerishtes dhe shqipes. Dëgjova me shumë interes pak më parë prezantimin e profesor Aleksandr Dhimës, dhe në një nga grafikët që paraqiste profesor Aleksandr Dhima, paraqiste një ndryshim në rreth fundit mijëvjeçarit të tretë para Krishtit, pra rreth vitit 2000 para Krishtit, paraqiste një ndryshim të madh në karakteristikat e domethënë kokës së njerëzve, domethënë studimit që kishte bërë ai, me ardhjen e një tipi që ai e quante Cro-Magnon. Kjo mund të ketë, domethënë lidhje me historinë e zbuluar deri më sot të rajonit të Mesopotamisë, ku ishin shumerët, ose Iraku i sotshëm, e cila rreth asaj periudhe, pra fundit të mijëvjeçarit të tretë para Krishtit, ka patur një ndryshim të madh kulturor, dhe që në shumerologjia e pranon si një revolucion që ndodhi në atë vend. Revolucion i cili solli ndryshimin e pushtetit, sigurisht, dhe njëkohësisht edhe nisjen e dyndjeve të mëdha ose largimit masiv të popullsisë, migrimit të popullsisë nga ai vend. Duke patur këto fakte që jep shumerologjia dhe duke i lidhur edhe me zbulimet që ka bërë profesor Aleksandri, unë them që është një mbështetje mjaft e madhe edhe kjo. Një nga arsyet të cilat e kufizojnë analizën që bëhet në këtë drejtim për lidhjet e shqipes me shumerishten, është pamundësia për ta krahasuar shqipen me shumerishten për shkak të distancës së madhe kohore midis dy gjuhëve.
metoda krahasuese gjuhësore e ka të pamundur të krahasoj gjuhë me një diferencë kaq të madhe në kohë. Sepse diskutohet nëse marrim shqipen me dokumentim sipas versionit zyrtar vitin 1555 mbas Krishtit, i takon që të kemi një diferencë prej 1500 edhe 3500, thonë mbi 5000 vjet diferencë. Shumerishtja është folur në mënyrë të pandërprerë dhe shkruar në mënyrë të pandërprerë, konsiderohet në periudhën nga 3500 deri në 2000 para Krishtit. Edhe sikur të marrim fundin e periudhës së shumerishtës së folur, përsëri diferenca është mbi 3000 vjet. Pra e pamundur për të analizuar me metodat e zakonshme gjuhësore. Problem tjetër në konceptual është mendimi se duke e lidhur shqipen me shumerishtën dhe duke përpasoj, duke paraqitur një version të prerardhjes shqiptarëve nga ajo zonë, që praktikisht në kushtet në kohën e fillimit të shkencës gjuhësisë ishte e padiskutueshme prerardhja lindore e evropianëve, pra, dhe teza lindore e prerardhjes së kësaj gjuhëve indo-evropiane, kësaj familje. Kjo është e njëjtë praktikisht me mendimet fillestare të shkencës gjuhësisë, me bazat e gjuhësisë. Ta quash shqipen të prerardhur nga shumerishtja ose të njëjtë me shumerishtën, nuk do të thotë ta lësh shqipen pa truall, por të pranosh se popujt kanë lëvizur dhe për një jetë më të mirë dhe për shkak të kushteve gjeografike dhe të kohës. Kjo duhet pastaj nga ana tjetër kemi pozitën shumë të lartë që ka në botë gjuha shumere, me konsideratat shumë të larta, dhe duhet pasur parasysh këtu edhe përpjekjet e shumë vendeve të tjera, gjuhëve të tjera, për të krijuar lidhje ose për të zbuluar lidhje me shumerishtën. Gjithashtu duhet pasur parasysh se shumerishtja ka një dokumentacion tepër të madh, gjigant, një korpus gjigant tekstesh, mbi 500.000 tekste të depozituara nëpër muzeet e botës, dhe po ashtu mendohet që janë rreth 1,5 milion tekste të tjera të pa nxjerra nga nën toka. Po të bëjmë një krahasim, gjithë materiali shkrimor i gjetur në linearin A të Kretës mund të përmbledhet në një faqe A4 me shkrim normal. Ndërsa gjithë materiali shkrimor i gjetur për linearin B mund të përmbledhet në 13 faqe A4. Po të llogariten sasia e materialit shkrimor, pra dokumentimi i gjuhës shumere në shkrimin uniform, këtu bëhet fjalë, siç thash, për 500.000 tekste dhe po ti bësh një llogaritë për afërt mund të jenë 30.000 faqe. Pra, kultura shumere është një dokumentim i pakrahasueshëm për kohën e vet, kur ka ekzistuar, dhe madje edhe për më vonë. Lidhur me gjuhën shumere, të futemi në disa karakteristika bazë të saj, disa veçori bazë të saj, dhe të sistemit të shkrimit piktografik uniform. Karakteristik bazë e shumerishtës mendohet se është ergativiteti i cili e ndan atë nga të gjitha gjuhët e tjera të botës, përjashtuar idesë që ka një lidhje me gjuhën baske, për shkak se ajo konsiderohet si gjuha më ergative në botë nga gjithë gjuhët e tjera. Për shqipen sigurisht që nuk ka paraqitur askush asnjë studim. Unë vetë kam një botim në revistën shkencore të Institutit Shkenca në vitin 2010. Ka qenë botimi seminal, si thua, ku kam paraqitur ide të përafërta lidhur me këtë ngjashmëri dhe këtë lidhje me shumerishtën.
Dhe aty kam dhe një analizë të ergativitetit që praktikisht është përdorimi i trajtave të shkurtra apo i formave të patheksuara të premrave dhe të orë të shqipes. Pra, ergativiteti është e njëjta gjë. Gjithashtu shumërishtja është aglutinative, pra është një gjuhë që fjalët, termat e të cilës janë formuar me pjesë të përngjitura me njëra tjetrën, që mund të vërtetohet shumë edhe brenda shqipes. Dhe gjithashtu ka një tipologji të rendit të fjalëve në fjali, për të cilat shqipja gjithashtu është shumë fleksibël dhe nuk ka problem fare të ndrojë vendet e fjalëve në fjali duke nxjerrë të njëjtin kuptim. Të ndrojë vendin e kallëzuesit me kryefjalën apo të kundrinorit e tjera dhe kuptimi të jetë i njëjtë, të mos ndryshojë. Këtu më poshtë kam do ju rendis 3 shenja kujinforme që janë kuptim plot. Shumeri vet quaj Kimir, që do të thot tokë e mirë, vend i mirë. Gjithashtu gjuha, e cila u diskutua mjaft këtu, në shumerisht është e shkruar dialekti kryesor i shumerishtes, është nga shumerologjia lexohet eme mirë. Eme është shenja e parë dhe mirë është shenja e dytë. Faktikisht eme ka dhe një lexim të dytë që nuk e përmend shumerologjia dhe që është krejt i mundshëm brenda rregullave me të cilat mund të lexohet një sekuencë shenjash në shumerisht. Shenja e parë mund të lexohet që do të thotë gjuhë, shenja e parë do të thotë gjuhë, mund të lexohet e shqip. Fjala shqip ose shqiptu në shumerisht do të thotë incantation ose e kënduar ose e folur. Pra, ç'është gjuha? Analizojmë këtë shprehje, se në shqip kjo është vërtet shprehje. E shqip. Ç'është gjuha? Gjuha është e shqiptimit ose është objekti që shqipton. Kjo praktikisht, kjo shenja këtu paraqet një kokë, njeriu me gojë të hapur dhe brenda ka shenjën me ose mi, e cila ka dhe leximin shqiptu ose me shqiptu. Pra gjuha është mjeti i shqiptimit. Dhe këtu është, si thua, lidhja e drejt për drejt dhe shpjegimi që domethënë mund të jepet fjalës gjuhë në shqip, që është mjeti i shqiptimit. Këtu në shenjën e tretë, si shembull, kanë marrë një nga termat më të rëndësishëm të lidhjeve, të drejt për drejta që ka shqipja me shumerishten, duke në nivelin e termave, sepse do kemi dhe nivel shprehje dhe tekstesh të plota më pas, është lumi. Po të shikoni këtu, edhe nga anagrafike, duke e parë se cili nga ju, do të shikonte që kjo shenjë, që nga shumerologjia botrore i është përcaktuar leximi lum, një nga leximet, ka vërtet formën e një rrjedhe ujore, e cila mund të jetë fare mirë një lum. Pra, fjala lum, që është lumi, siç e dim, është një nga bazat e çdo kulture. Jeta, qyteti, vendbanimi ndodh gjithnjë pranë lumenjve. Kështu që gjetja e fjalës lum në shumerisht e barabartë drejt për drejt me shqipen e sotshme është një term shumë i rëndësishëm. Këtu kemi disa shembuj të elementeve kulturore etnografike. Si quaj veshja në shumerisht? Veshja në shumerisht jepet nga shumerologjia botrore me termin tug, por që është fare mirë shumë afër, fonetikisht me shqipen duk. Ç'është veshja? Veshja është dukja e personit ose paraqitja e tij në, domethënë, shenja e etnisë apo shenja e fisit apo e popullsisë. Nga ana tjetër, 3 lloj veshjesh përcaktohen nga shumerologjia dhe fjala përmbledhëse e tyre është fjala pala. Po të shikojmë, po të vëmë re në përfigura, kjo është 2600 para Krishtit, një statujës e vogël në 2600 para Krishtit e zbuluar nga arkeologjia.
Këtu duket fare mirë që kemi të bëjmë me një fustanell. Ç'është fustanella? Fustanella është një veshje me pala. Duket fare mirë edhe në këtë paraqitje nga stela e Sargonit, që është në Louvre, edhe po këtu duket fare bukur, duken veshje që duhet që ngjan me një veshje fustanell me pala. Edhe vijimi në më vonë i kësaj situate. Veshja pala ka qenë në tre, të paktën figuron si term në tre lloje: veshja e mbretit, veshja e prisit dhe veshja e shërbëtorit. Në tre format e tugnam lugal, tugnam en, tugnam shal. Dokumentimi i vonshëm i shqipes dhe pamundësia e krahasimit me shumerishten mund të gjejë një zgjidhje me një metodë të integruar që kam përdorur unë dhe në vazhdim në një punim monografik që jam në punë e sipër prej mjaft vjetësh, duke nisur që nga viti 2017. Me shpresë që do të dali si vjet, do të shikoj dritën e botimit. Metoda e përdorur për të zbuluar lidhjet midis shumerishtes dhe shqipes në mungesë të një metode efektive gjuhësore është metoda e analizës semiotike dhe e rindërtimit të brendshëm, që funksionojnë në ndihmë të njëra tjetrës. Analiza semiotike shikon anën grafike të shenjave, siç e pam tek për shembull shenja lum. Pse unë jam i bindur që kjo fjalë lum, ky lexim i kësaj shenje i përcaktuar nga bota, është vërtet lumi, sepse vetë shenja më thotë që kjo mund të jetë lum. Këtu janë dy degë të një lumi që bashkohen në këtë, ndërsa këtu është forma e mëvonshme. Do me thënë, kjo është forma arkaike e shenjës dhe kjo është forma e mëvonshme, ose standarde, e cila është fare mirë mund të jetë lumi. Pra kjo është metoda me cilën jam duke punuar për të zbuluar terma, për të lexuar shprehje dhe tekste të plota. Deri tash janë grumbulluar mbi 1200 fjalë, shenja dhe kombinimet të tyre në shumerisht. Gjithashtu është përcaktuar dhe analizuar folja është, folja jam, domethënë siç e quan gjuhësia zyrtare, por realisht është folja është. Gjithashtu folja ka ose kam, pra dy folje ndihmëse, që janë element thelbësor në gjuhësi, në krijimin e gjuhës, e të folurit. Gjithashtu është përcaktuar një modul huazimi nga shumerishtja në tërë gjuhët të tjera, domethënë që gjen mbështetje në analizat nëpërmjet shqipes dhe nëpërmjet këtij modeli huazimi të ndikimit të shqipes në gjithë gjuhët e tjera, duke u nisur që nga gjuhët e vjetra edhe më pas. Deri më sot, midis 7.000 gjuhëve të botës, nuk ka ndonjë gjuhë për të cilën të jetë provuar lidhje gjenetike me shumerishten. Shqipja, me analizën që tham pak më parë, me lidhjet, me aglutinativitetin e saj, me ergativitetin dhe me tipologjinë e rendit fjalëve në fjali, shqipja është fare mundshme që të ketë lidhje, të provojë lidhje gjenetike me shumerishten. Në këtë drejtim kemi një shembull i cili më ka ndihmuar shumë gjatë punës time, nga profesor Gordon Whitaker, është profesor amerikan, punon në Gjermani, i cili duke nisur nga viti 98 ka bërë një seri punimesh deri në vitin 2012, po me sa duket pastaj më vonë është tërhequr sepse kuptohet ka vështirësi çështja, domethënë ka shumë pasiguri në
në tërë fjalorin e shumërishtes. Fjalori është pothuaj subjektiv në shumë raste, për arsye se çdo shenjë në shumërisht ka minimumi 2 lexime e lartë. Dhe mbi këtë bazë nuk mundet dot të jesh i sigurt në një sekuencë shenjash për të përcaktuar formën fonetike të një shprehje apo të një fjalie e tjerë. Kështu që me sa duket profesori është tërhequr, por ai ka shtruar bazat e mënyrës se si mund të krahasohet çdo gjuhë me shumërishten. Ai thotë që profesor Whitaker thotë që gjuha shumere ka gjurmë të një gjuhe shumë të lashtë indo-evropiane, që ai e quan eufratike, dhe që nuk e pranon si substrat, pra si nën shtres, që do të thotë që ka lidhje gjenetike pastaj me gjuhën krahasuese, por si një superstrat të shumërishtes. Pra një bivendosje në shumërishten që ka të bëjë, thot Whitaker, me termat teknik, apo të një niveli zhvillimi të gjuhës. Unë nuk mendoj që është superstrat, por thjesht një vijimësi në leksik dhe në strukturën e gjuhës, ose një zhvillimi të njëjtës gjuhë indo-evropiane mëm. Whitaker më pas vijon. Duhet përmendur se 3 nga teoritë kryesore mbi vendodhjen e atdheut indo-evropian i imagjinojnë indo-evropianët në një zonë ngjitur me Mesopotaminë. Kështu që Whitaker në fakt ka në mend ose nënkupton këtu të njëjtën zgjidhje që mendoj unë për problemin shumer dhe indo-evropian. Gjithashtu, artikulli i fundit i botuar nga 33 studiues botëror, kryesisht gjerman, në revistën Shkenca në Shtetet e Bashkuara, në 28 korrik 2023, pra është fare recent e fundit, ata thonë pikërisht këtë që vendodhja e atdheut indo-evropian, sipas tyre, gjendet në jug të Kaukazit. Po të shikojmë hartën, në jug të Kaukazit nuk është gjë tjetër veç se Mesopotamia ose Shumeri. Periudhat kohore përputhen. Periudhat emigrimeve, siç doli dhe nga punimi i profesor Aleksandr Dimës, përputhen. Pra kemi një përputhje, si thua, nga të gjitha anët. Mini studim i vogël që kam bërë duke nisur nga viti 2011, është një punim që ka bërë Adam Falkenstein në 1936. Duke studiuar tekstet që janë gjetur pra tekstet në shumërisht duhet ta keni parasysh janë pllakat e baltës të shkruara me shkrimin kuniform, me ato lloj shenjash që përmendëm. Duke studiuar pra tekstet që janë gjetur në qytetet e Urukut, Urimit dhe të Farës, shikoni vini re edhe emrat e qyteteve që mund të gjenden fare mirë kuptimet shqip. Edhe sot kemi Uraka këtu, rënja është Ur, Urimi po kuptohet, Fara kuptohet. Arriti në konkluzionin se gjuha në të cilën fjalët, domethënë termat për fjalën ose fjalët shigjet dhe jet janë homofonike, është gjuha për të cilën është shpikur shkrimi kuniform. Tashti, nëse do t'i analizonim në shqip këto dy fjalë, pra jet dhe shigjet, do dukej me njëherë që kemi të bëjmë me homofoni. Shigjet dhe jet, duke ndarë gjën. Ç'është shigjeta? Faktikisht shigjeta është objekti që të heq jetën, të merr jetën. Pra është një armë për të vrarë. Pra është që ik
ose heq jetën. Edhe studimi pastaj i pjesëve të shenjës me të cilën është shkruar në shumërisht shigjeta. Është kjo shenja këtu, nëse arrit kuptohet se është me këtë backgroundin e bardhë, po nuk po t'ja heqësh nuk duket pastaj. Mund të ndahet në pjesë, domethënë edhe kjo shenjë që mund të shpjegohen në shqip forma ashtë, në kuptimin e foljes është në shqip. Igi është ose shi është syri, i cili shikon një objekt në lëvizje. Dhe pjesa e tretë është mund të ketë kuptimin jetë, dhe pra vetë shenja në shumërisht mund të ndahet në pjesë në mendimin e shqipës, të cilat japin këtë konkluzion që thamë më lart, që shigjeta është ik jetë ose është heq jetë. Pra shqipja duket të jetë gjuha për të cilën u shpik shkrimi kuniform. Kemi dhe një shembull të një teksti të plot në shumërisht. Kjo është në fakt një gjurmëvule shumere, vule cilindrike. Në krahun e djathtë kemi një zonë ku janë përdorur shenjat kuniforme. Dhe paraqet disa 3 figura këtu, 2 figura, dhe një parmend. Kjo figura këtu në mes është një parmend. Tash çfarë shkruhet këtu? Këtu është shkruar, janë shkruar këto rroke që kam shkruar unë këtu. Ki ship si ga an il la ad ushu. Askujt besoj nuk i tingëllon shqip. Por ki i thon tokës, ki ose ky vend është thjesht përemri dëftor ky. Kuptimi i fjalës vend ose tokë, dhe imagjinoni gestin që tregohet me gisht toka përpara teje, pra ky vendi. Shqip është shqiptimi, ki shqip, përkthimi i grupit ki shqip nga shomërologjia botërore është vul. Pra kjo është një gjurmëvule e tëra, që ka krijuar këtë vizatim në baltë. Një vulë cilindrike që duke u rrotulluar ka shtypur baltën dhe ka lënë këtë gjurmë. Pra ki shqip ose tokë ose baltë që flet. Ki shqip. Si ga, baltë që flet si ngjau, që Zoti, që i thon an ose qielli, ana, parmendën i la atit, u shkrua. Pra ky moment që është paraqitur në figurë këtu, është pikërisht ky moment që Zoti i jep parmendën atit apo prisit apo do të thënë njeriut për katës aty. Pra kjo vul u shkrua, u shkru. Gjithë kjo shpreha. Gjithashtu kemi edhe një fjali të përbër në një nga dokumentet më të rëndësishme. Kjo vul quhet vula VA 243 dhe gjendet sot në muzeun e domethënë antikiteteve të lindjes të Berlinit, në Berlin. Është nga, domethënë mbi këtë vul është ngritur një teori e tërë mbi prejardhjen e njeriut, që lidhet me jashtëtoksor e tjera, që është libri që kam përkthyer në vitin 2010, Planeti 12 nga anglishtja, edhe që është një nga teoritë që qarkullojnë shumë më tepër sot nga çdo tjetër për prejardhjen e njeriut. Këtu në këtë zonën këtu është një, sipas autorit të atij libri, Zekaria Zitçin, sot nuk jeton më, është një paraqitje e sistemit diellor, me diellin në qendër dhe me 12 planete të tjerë. Sidoqoftë, ai është një supozim që ndoshta do vërtetohet një ditë. Ka shumë elemente edhe nëpërmjet shqipes, edhe tek emrat e planeteve ka elemente që flasin shqip. Mund të shpjegohet etimologjia e emrave të disa nga planetët e sistemit diellor mund të shpjegohet nëpërmjet shqipes.
Një nga dokumentet më të njohur ose më të studiuar të shumerologjisë është lista e mbretërve shumer. Në listën e mbretërve shumer jepen mbretërimet me kohët përkatëse. Ka një diskutim, janë vite apo janë muaj, këto kohë që paraqiten në shifra aty, dhe në kohët në qytetet përkatëse, për shembull në Uruk, në Urim e tjerë, qytetet në Sipar janë qytetet e lashta të Shumerit. Në fund të çdo grupi ku flitet për ku listohen mbretërit shumer, në fund ka një shprehje që thot bashubehen, që është kjo këtu. Këto janë leximet e një sekuence shenjash në shumerisht. Kjo është përkthyer nga bota, që po e lë këtë qytet dhe po kaloj te tjetri, në listimin e mbretërve të qytetit tjetër. Po ta lexojmë shqip, kjo mund të jetë shuma e viteve të mbretërimit në atë qytet. Praktikisht në përkthimin që i është bërë listës mbretërve shumer, aty jepet shifra e viteve të mbretërimit të gjithë mbretërve në atë qytet. Pra është thjesht shuma, bashk u bën. Gjithashtu në pjesën ku ky dokument, lista e mbretërve shumer, paraqet një ngjarje madhore në historinë ose mitin e botës, përmbytjen e madhe. Në këtë moment aty gjendet një fjali që mund të transkriptohet fonetikisht në formën egër amaru baurata. Kjo është një fjali e përbër dhe përkthimi i saj nga bota është kjo flood swept over. Pra, përmbytja mbaroi. Ky është përkthimi që i ka dhënë bota kësaj fjalie. Nëse e shikojmë me sytë e shqipes, atëherë kjo fjali përveç këtij informacioni që egërsia e natyrës apo përmbytja, fjala egër është shkruar me shenjën e lumit dhe lumi i egërsuar është përmbytje, baras përmbytje. Atëherë egër amaru është vetëm pjesa e parë, pra përmbytja mbaroi është vetëm pjesa e parë e fjalisë. Pjesa e dytë është uro Zotin për mendimin tim. Mund të ketë dhe interpretime të tjera, por për mendimin tim deri më sot jam me këtë mendim që bëj urata, pra uro Zotin që përmbytja mbaroi. Kaq ishte. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit zoti Shuke. Nuk e di nëse kemi të pranishëm këtu zotin Agronda Lipaj, një tjetër studiues, kërkues, i cili do të mbaj fjalën e tij tani. Elira, më duket se nuk është e mundur dhe do të vazhdojmë me do ta përdorim për botim. Dakor, atëherë. Meqense zoti Dalipaj nuk është i pranishëm, unë po kaloj direkt në folësin e radhës. Është radha e zotit Albert Nikolla, e prezantova edhe pak më parë, një gjuhëtar, shkrimtar, mendimtar shqiptar, jeton në Bruksel të Belgjikës dhe do të mbajë një fjalë shumë interesante mbi sqarimet filozofike dhe filologjike që kanë lidhje me prejardhjen e shqiptarëve. Now it's time for Professor Albert Nikolla. I already introduced him as a linguist, writer and philosopher, who will focus in his speech now, the last speech of this symposium, on the philosophical and philological clarifications of the Albanian origin. And Mr. Nikolla, the floor is yours now. Faleminderit. Desha të falenderoj zotin Anastas Shuke për studimin shkencor që na paraqiti. Në fakt në studimet e mia gjuhësore, të cilat i kam votuar në 2 volume edhe në frëngjisht edhe në gjuhën shqipe, më rezulton që numri i fjalëve që ka gjuha shqipe me 2 gjuhë të antikitetit, këtu bëhet fjalë për gjuhën sumere dhe gjuhën hitite, që janë shkruar me të njëjtin alfabet, më rezulton që numri i fjalëve të jetë shumë i madh. Për shembull me gjuhën sumere kam konstatuar që ka mbi 2000 fjalë, por nuk ka një fjalor të gjuhës sumere me gjuhën shqipe, një fjalor krahasues,
Desha të shtoj Është praktikisht e njëjta gjuhë, kështu që ë normale. po, por mbi bazën e studimeve indo-europiane, unë e kam klasifikuar tashmë gjuhën sumere si një gjuhë indo-europiane dhe përgjithsisht profesorët aktual të gjuhësisë po fillojnë ta klasifikojnë si një gjuhë indo-europiane, spaku nga materialet shkencore që kam mundur të shkëmbej. Por duhet kemi parasysh që kultura e popullit shqiptar i takon është para sumere, datohet me 7000 vjet para Krishtit me kulturën sardiane. Ne i takojmë grupit kulturor dhe gjenetik EV13, që është kultura kadmium e Mesdheut, ndërkohë që nuk përjashtohet mundësia që edhe kultura sumeriane të jetë një derivim i kulturës Vinça, për arsye sepse kultura e parë e shkruar në botë është e dokumentuar, është kultura Vinça, e cila është kultura balkanike. Mund të jetë si kulturë, por shkrimi lë për të dëshiruar. Shkrimi është ai që vendos, ka kultura. Po, është e vërtet, zoti Anastas, unë jam shumë dakord me gjitha ato që keni thënë, unë thjesht dhash mendimet e mia dhe mendoj që ju në distancë, pavarësisht se nuk kemi njohje personale, unë i kam vlerësuar gjithmonë punën që ju keni bërë, sepse bëni vërtet një punë shkencore dhe mua më del që puna juaj korrespondon me punën e gjuhëtarit George Smith, sumerologut të parë që bëri deshifrimet, i cili për të kryer deshifrimet shkoi në Alepo të Siris, ku jetonin shqiptarët e Dukagjinit dhe duke jetuar atje bëri transkriptimin dhe u helmua nga shërbimi sekret turk për arsye se cënonte interesat e Perendorisë Osmane. Pra në gjitha aspektet studimore ju jeni shumë i saktë dhe shumë i rregullt. Po le të futemi në temë, unë thjesht desha t'ju falenderoj dhe t'ju shpreh respekt. Kemi konkurrent, domethënë, dhe turqit pretendojnë lidhje me shumerishten, armenët po ashtu, hebrejt po ashtu, është konkurrent. Jam shumë dakord me ju. Jam shumë dakord me ju, por për turqit ka një problem. Gjuha turke është krijuar nga bashkimi i 3 dialekteve, dialektit otoman, asaj osmanishtes, me dialektin selçuk dhe me fjalë shqipes, dhe e ka krijuar në vitin 1917, e ka krijuar Sami Frashëri, rilindas i ynë i famshëm. Unë kam thënë Sami Frashëri më mirë kishte mbledhur një thes me arra se sa të kishte krijuar gjuhën turke, por këto janë çështje filozofike. Le të kalojmë në elementet e keqpërdorimit të shkencës gjuhësisë dhe dëmet që i kanë dhënë gjuhës shqipe. Unë këte materiale kam butuar në sitin e Akademisë Amerikane të Edukacionit EDU, Akademia EDU, dhe do ta trajtoj në këtë komunikim që kemi bashkarisht me gjithë studiusit. Titulli është Popujt e lashtë nuk janë fajtor për marrëzit e idiotëve të kohërave moderne. Ne ndoqëm fare qartë zotin, par exemple, Brian Joseph, për cilin konsiderohet një ndër indo-europianistët më të mirë aktualisht në qarkullim në botë. Unë kam pasur komunikim direkt me të dhe një farë miqësie. Megjithatë, vura re një gjë që zoti Brian Joseph bën për shembull etimologjinë e gjuhës shqipe, të fjalëve të gjuhës shqipe, nisur me gjuhën standarde të vitit 1972. Ndërkohë që Ferdinand de Saussure thot fare qartë që nuk mund të përdoren gjuhët e standardizuara, siç është greqishtja vjetër, latinishtja dhe gjuhët e standardizuara, si për shembull frëngjishtja apo gjermanishtja standardizuar, për të bërë etimologji. Etimologjia bëhet me gjuhët natyrore që janë dialektet. Thelbi i gjithë manipulimit gjuhësor që kryhet aktualisht në botë është pak a shumë, unë e kam përcaktuar
me një shprehje filozofike, thelbi i çdo gjenocidi racor është ngjyra. Do të thënë ka një gjenocid racor mes racës bardh, racës zezë dhe racës kuqe dhe racës verdh. Sepse në instinktin e vet njeriu në të vërtet e ka për instinkt ta mbrojë racën e vet. Për shembull tigri e mbron tigrin dhe luani e mbron luanin. Pra është diçka që vjen nga natyra. Por kur ky gjenocid e kalon atë masën, atëherë kalojmë në një gjenocid i cili është i pajustifikuar. Thelbi i çdo genocidi ndërracor është territori. Pra gjithë lufta bëhet për territor, sepse territori është ekonomi. Thelbi i çdo genocidi kulturor dhe etnografik është feja. Dihet që njerëzit të cilët Zotin në të vërtet, nëse ne e pranojmë termin Zot nga ana shkencore, është inteligjencë. Dhe ai njeri që është më afër Zotit, ai njeri që është më inteligjent është edhe më afër Zotit. Dhe pikërisht tre fet në Shqipëri kanë vërtetuar se si një komb shumë i lavdishëm, siç ishte kombi shqiptar, mund të copëzohet dhe të ndahet në copa të vogla sipas interesave të fuqive të mëdha. Sepse Gjermania kur ka shpikur kombin grek nuk ka pas asnjë lloj interesi që kombi i vjetër i lirë për shembull të krijohej që nga Stambolli deri në Dubrovnik. Sepse edhe në Dubrovnik deri në vitin 1945 ka pas një gjenocid, janë spastruar 2 milion shqiptar të veriut, katolik, në termin që janë italian dhe kanë bashkëpunuar me pushtuesit italian. Thelbi i çdo genocidi etnologjik është ashtu quajtura superioritet racor. Çfarë është në të vërtet superioriteti racor grek? Duke e shpallur kulturën greke dhe kulturën latine si kultura superiore, janë kryer genocide mbi popull që kanë qenë rreth tyre. Dhe fundit është gjenocidi total ose asgjësimi fizik i një populli fillon me ndalimin e gjuhës së tij. 2 gjuhë kanë mësuar genocid të jashtëzakonshëm në Europë. Ka dhe gjenocide të tjera. Është gjuha ukrainase, për gjatë 2 shekujve është ndaluar nga Perëndoria e Carëve, për arsye sepse ata ishin më të vjetër dhe kanë një farë lidhje. Gjuha ukrainase ka shumë fjalë me gjuhën arvanitika, fjalën pi, fjalën ulica, me udhisa, është pak a shumë një derivim i greqishtës së zonës së Ukrainës që ka krijuar pak a shumë një gjuhë ukrainase, dhe gjuha e dytë që është sulmuar në mënyrën më të paprecedent është gjuha shqipe, e cila është ndaluar për 5 shekuj nga Perëndoria Otomane. Pra ka pasur një gjenocid gjuhësor për të krijuar zhdukjen. Turqit, duke qenë se kanë qenë një racë zeshkane dhe një racë e cila vinte nga zonat e Altajt, kanë pasur një kokë të vogël dhe u ka interesuar të marrin racën shqiptare dhe ta implementojnë si racë turke, për arsye të madhësisë së Kafkës dhe kapaciteteve fleksive, reflektive që ka raca shqiptare në raport me perceptimin e situatës të territorit dhe të gjërave. Pra, kemi pas një gjenocid që është gjenocid gjuhësor, një gjenocid gjenetik dhe një gjenocid, do të thoja, antropologjik të jashtëzakonshëm, edhe një genocid gjithashtu arkeologjik, sepse është ndaluar me ligj që shqiptari të gërmojë mbi 75 centimetra në tokë, kur punon tokën, për arsye se dilnin objekte arkeologjike që u kujtonin shqiptarëve të kaluarën e tyre të lavdishme. Tani le të kalojmë tek
elementet gjuhësor. Gjuhësia shkencore është përballur me dy armiq të rrezikshëm të politikës së manipulimit, siç ka qenë dhe ky manipulim është kryer për arsye ideologjike, kryesisht fet, dhe për arsye territoriale, të cilat kanë pasur një ndikim të jashtëzakonshëm në gjuhë. Faktori i parë që bjen në sy ka qenë nacionalizmi ekstrem që kanë ushtruar disa kombe mbi kombin shqiptar, i cili është ky ka sidomos nacionalizmi i jashtëquajtur grek. Është përpjekur të përdor gjuhën si argument për të eliminuar gjuhët e pambrojtura, duke çrrënjosur kështu shumë etni për t'i zhdukur, për t'u marrë territoret dhe për t'u marrë historinë. Faktori i dytë ka qenë internacionalizmi ekstrem, është rasti i Enver Hoxhës dhe gjithë kasës komuniste, që ka synuar të eliminojë të gjithë elementet kombëtar të gjuhës shqipe për të mbrojtur atë që quhet vëllazëria ideologjike ose vëllazëria komuniste, që ka të bëjë me internacionalizmin dhe që sot mund të konkretizohet me një komunizëm të shtrembëruar ose me këtë kripto demokracinë që po kalojmë aktualisht në Shqipëri. Gjuhësia shkencore nuk duhet të ndikohet nga këto element dhe është shumë e rëndësishme. Duke parë se si ka ndryshuar gjeografia e gjuhëve, shumë gjuhë kanë vdekur natyrshëm, për shembull sumerishtja, akadishtja, greqishtja lashtë dhe latinishtja. Dhe kjo ka ndodhur sepse populli filloi të fliste një gjuhë tjetër, ose fliste një gjuhë tjetër që ishte ajo që quhet versioni vulgar i gjuhës. Për shembull, nëse në greqishtën e lashtë për arsye tregtare përdorej greqishtja e standardizuar, që përdoren gjithë me dheun, në fakt populli fliste një version mikenas ose fliste gjuhën arvanite. Dhe këtë e tregon edhe Helen Glykadzi, profesorja e Universitetit të Sorbonës, e cila tregon që 825 shtëpi kishte Athina para revolucionit grek, nga të cilët 800 shtëpi ishin shqiptare. Midis gjuhëve që kanë vdekur për shkak arsye gjenocidale, ekziston grupi gjuhëve kaukaziane gjatë zgjerimit komunist në udhëheqjen e Stalinit. U zhdukën gjitha gjuhët primitive që kishte Kaukazi dhe që në një farë mase kishin lidhje edhe me shqipen primitive. Aktualisht 5 variante të shqipes po kthehen në gjuhë të vdekura. Shqipja pontike e detit Zi, ose shqipja e Gadishurit Krimes është duke vdekur ose ka vdekur. Arvanitika e Greqisë, arvanitishtja e Greqisë është duke vdekur, është një pasardhëse e gjuhës mikenase dhe është themeluesja e grupit latin të gjuhëve indo-europiane. Po vdes gjuha e arbreshve të Italisë si një pasardhëse e gjuhës së Sirakuzës, mbretërisë Sirakuzës, dhe po aktualisht po vdes edhe gjuha sarde, është versioni i fundit e trusk, ose më saktë flitet vetëm në rajonin e Barbaças në mënyrë mjaft të kufizuar. Gjuha shqipe ka pësuar një gjenocid 5 shekullor dhe si e tillë kjo gjuhë mbart në vetvete edhe element të këtij gjenocidi, sepse shumë fjalë të kësaj gjuhe që janë marrë nga gjuha turke është dashur të zëvendësohen dhe të futen fjalë të reja. Për shembull, fjala penxhere që vjen nga tokfjalëshi pe në gjerë është zëvendësuar me fjalën dritare nga Naim Frashëri. Fjala xhade konsiderohet si turke, ndërkohë që fjala gjat është e shqipes. Fjala oxhak konsiderohet si turke, kurse fjala gjak
është e versionit geg, ashtë gjak, domethënë është një gjak, është një shtëpi, është një ashtu. Fjala sevda që përdoret nga jugu është konsideruar si turke, ndërkohë që grupi shef da, do të shikon ndar, sepse ti kur lidhesh me një vajzë me dashur do ta shikosh ndar, që përdor kryesisht zona e Korçës dhe zona e jugut, është konsideruar shefda është tok fjalë si shqipes, pra dhe sevda është konsideruar si një fjalë e turqishtes. Si këto fjalë janë jo me qindra, me mira fjalë, të cilat Sami Frashi i ka futur në vitin 1917 në fjalorin e gjuhës turke dhe turqit që janë krijuar në vitin gjuha turke që është krijuar në vitin 1917, i pas ka dhënë fjalë një gjuhë që mendohet të jetë mbi 8000 vjeçare. Pra ka edhe këto nonsensuse shkencore të frikshme. Gjuha shqipe rezulton të jetë një gjuhë që edhe kur ja marrin fjalët, ajo i riformon fjalët për shkak të atyre etimoneve, domethënë ose rrënjve fillestare që zotron. Por klasifikimi më i madh është bërë gjatë falsifikimi më i madh me gjuhën shqipe është bërë sidomos gjatë epokës së fashizmit. Ky quhet i jashtëquajturi genocid akademik i kryer nga institucionet universitare dhe akademike, ku neglizhenca e gjuhës shqipe nga filologët grek dhe latin ka arritur nivelet pa imagjinueshme, të cilat kanë krijuar probleme për vetë shkencën e gjuhësisë. Këtë lloj akademikësh, duke ndjekur modelin neonazistëve të bërë nga Goebbels, u frymëzuan fshehurizi nga një ligj fashist i nxitur nga Benito Mussolini, i cili i hapi rrugë hapjes së shkollave në gjuhën, i cili bllokoi shkollat në gjuhën sarde dhe kreu disa manipulime të dokumentave të lashtë. Duhet kemi parasysh që ky falsifikim që u bë, domethënë ndalimi i përdorimit të gjuhës sarde, u shoqërua njëkohësisht me një manipulim të dokumentave greke, të quajtura greke, të cilat në të vërtet nuk janë greke në konceptin klasik të fjalës, por janë dokumenta të një tribuje ilire të jugut, që ishin helenët dhe që u krijua nga Helli. Helli është yll dhe përdoret akoma fjala në zonën e matit Helli, thonë yllit, dhe Helli ose ylli krijoi Helladën dhe u nda një fis që quhet Hel-Ada, fisi u nda. Për shembull, në këto dokumenta emri Elini që gjendet në Kret, Elini është në gregërisht dhe në toskrisht është Eliri ose Iliri, u zëvendësua me emrin Greci. Në gjitha dokumentat e vjetër grek i kemi Elini, ndërsa në dokumentat e përkthyera në anglisht, në italisht apo të tjerë, ne i hasim me emrin Greci. Ky është një nga manipulimet më të mëdha historike, sepse tjetërsoi një kulturë. Ky manipulim vazhdon edhe sot në rastin kur Butrinti, Apollonia dhe Durrësium, Durrësi, konsiderohen si koloni greke thjesht sepse punëtorët që erdhën për të ndërtuar qytetin nga Egjipti, për shkak të ekspertizës që kishin ata ndërtim, kishin ndërtuar qytete të tëra kishin tradit në Egjiptin e lashtë, u quajtën kolon, sepse këta ngrinin kolona dhe banorët vendas i paguan parë dhe i qunin kolon, dhe to ngrinin akropolet dhe punët e tyre ishin publike, sepse ilirët ishin fakt shumë pasur dhe ata kishin ngritur kolonitë e tyre në krahun tjetër të Adriatikut, në Kalabri, kemi Labri dhe kemi Kalabri, në Sicili, ishin fisi iliri i Shekelekëve, fisi i famshëm që bëri luftën bashkë me hititët kundër
kundër egjiptianëve. Thelbi i këtij manipulimi historik ishte dëshira e Mussolinit dhe dhëndet të tij Contiziano për të zbuluar origjinën greko-trojane të Romës, bazuar në faktin se heroi Dardan Eneo u vendos dhe jetoi në Utrin. Gërmimet arkeologjike u bën kur fashizmi italian deklaroi publikisht: "Është koha që italianët të deklarohen hapur si racist. Gjithë puna e bërë nga regjimi në Itali është në thelb racizëm i pasër." Në fjalimet e udhëheqësit, referimi ndaj koncepteve racore ka qenë gjithmonë i qartë dhe i shpeshtë. Çështja e racizmit në Itali duhet të trajtohet nga një kënd vështrim thjesht biologjik, larg qëllimeve filozofike dhe fetare. Pra, atyre nuk u ka interesuar fashistëve shumë kultura, u ka interesuar kryesisht manipulimi i kulturës, manipulimi të vërtetave. Për krah kësaj shkolle neofashiste edhe sot, ndërsa lavdrojnë gjuhët e larta, nuk kanë hezituar ta etiketojnë Shqipen si gjuhë të nivelit të ulët, një gjuhë konglomerat krijuar nëpërmjet huazimeve, një përzierje paralele e greqishtes, latinishtes, slavishtes dhe turqishtes. Ky racizëm gjuhësor u nxit brenda institucionit, ka ndikuar shumë dhe vazhdon të ndikojë në versionin etrusк të ilirishtes, e cila nuk pranohet si ilirishte. Dhe këtu mbetet dhe kjo është e vulosur dhe etruskishtja konsiderohet si kutia e Pandorës. Mohimi i së vërtetës për gjuhën etruske dhe lidhjet e saj me gjuhën shqipe është dëmi më i madh që shkaktohet së vërtetës rreth origjinës sumero-hitito-lidiane të gjuhëve europiane dhe tregon se politikat nacionaliste kanë ende një ndikim shumë të fortë financiar mbi origjinën, antropologjinë, gjuhën dhe kulturën e kombeve të vogla. Në shenjë proteste ndaj këtij racizmi institucional gjuhësor, Universiteti Princeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka hequr detyrimin që studentët e tij të studiojnë greqishten e lashtë dhe latinishten, duke përmendur luftën kundër racizmit sistematik. Profesori Jan Morris nuk ka hezituar të argumentojë se antikiteti klasik është një mit me rrënjë euro-amerikane. A e duan në të vërtet një gjë të tillë? Johanna Hanning, një profesore asociuar e letërsisë klasike në Universitetin Brown, e sheh disiplinën si një produkt dhe bashkëpunëtore në supremacinë e bardhë, ndërsa Donna Zuckerberg, një studiuese e studimeve klasike dhe themeluese e faqes Eidolon, ngret pyetjen nëse mund të shpëtojmë një disiplinë që historikisht është përfshirë në teza fashiste dhe kolonialiste dhe vazhdon të jetë e lidhur me supremacinë e bardhë dhe me misogjeni. Nuk mendoj se të heqim greqishten e lashtë apo latinishten nga lista studimeve përbën ndonjë arritje për shkencën botërore, ato duhet mbahen. Mjafton të thuhet se luftrat punike, për shembull, për Ilirin, ne mund të themi që luftrat punike, për shembull me Kartagjenën, zgjatën vetëm 10 vjet, ndërsa luftrat romako-ilire zgjatën 250 vjet. Dhe nuk ka asnjë dokument që vërteton që Roma ka fituar mbi Ilirin. Ka një dokument që pas kryengritjes madhe që bën ilirët, Roma u dha atyre perendorin dhe komandimin e ushtrisë. Pra, ajo që quhet perendori romake në fakt ka qenë një perendori romako-ilire e bërë me marrëveshje, pasi sipas gjasave në fund të luftës dihet që në shekullin e 4 ilirët, kryesisht fiset gote, i dhanë bashkë me ilirët, i dhanë fund perendorisë romake me eliminimin e perendorit Valentin. Pra, kemi jo vetëm një falsifikim të historisë,
jo vetëm një falsifikim gjuhës, por kemi dhe një manipulim. E kam firmu për Po? Popujt e lash nuk kanë asnjë faj për marrëzitë e idiotëve të kohërave moderne. Në supremacinë ndërkulturore midis atyre që quhen kultura të larta dhe atyre të etiketuara si kultura të ulta, argumentet gjuhësore kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë arma kryesore revanshiste nacionaliste, pavarësisht patriotizmit të kombeve të vogla. Supremacia e gjuhëve të larta është edhe glorifikimi i disa kulturave të lashta si greqishtja lashtë dhe latinishtja për t'u përdorur si armë për krijimin e një nomenklature globale larg diversitetit aktual. Kjo supremaci kulturore është e lidhur me okulizmin e errët, duke filluar nga homogenizimi i njerëzimit dhe shndërrimin e tij në një tufë lehtësisht të kontrolluar nga elitat e korruptuara. Aktualisht gjuha shqipe, me gjithë këtë gjenocid të jashtëzakonshëm, për arsye shkencore, thjesht shkencore, nuk shqiptarët nuk janë gjendje të financojnë as universitetet amerikane, as ato angleze, as ato franceze dhe as ato gjermane, Shqipëria nuk ka hedhur asnjë lek për të financuar universitetet, thjesht për arsye shkencore. Gjuhëtarët e rinj sot në botë janë duke i dhënë shqipes vendin që meriton. Shqipja dikur ishte një gjuhë e ndaluar, u bë një gjuhë e mallkuar, u bë një gjuhë surrogat, u akuzua se ishte gjuhë surrogat, dhe nga një gjuhë që konsiderohej si gjuhë surrogat, sot është në një pozicion që konsiderohet si një ndër gjuhët më të vjetra të indo-europianishtes. Unë po ju them që gjuha shqipe është një gjuhë aksiale, sipas Mallorit dhe shumë studiuesve, sidomos irlandez dhe skocez, të cilët e lidhin origjinën e tyre me ilirishten dhe pellazgjishten, dhe ajo trendi që ka marrë gjuha shqipe për një rritje dhe për të kapur pozicionin e saj si një gjuhë jo proto-indo-europiane, por shumë më lart, proto-euro-aziatike ose nostratike, do të realizohet shumë shpejt me kalimin e kohës, sepse vetë hyrja e inteligjencës artificiale dhe modulet gjuhësore për të krijuar gjuhën e inteligjencës artificiale kërkojnë patjetër ato etimonet të cilat i mban vetëm një gjuhë, gjuha shqipe. Kush janë këto etimone? Këto etimone i përcakton Ferdinand de Saussure shumë saktë, thotë fondi i fonologjisë së pandryshueshme të gjuhëve, me kuptim, është thotë universal, i përjetshëm, ndërsa fonologjia dhe alternimi i fonologjisë për të krijuar fjalë të reja është i përkohshëm, derivativ. Meqense shqipja zotëron fondin universal të gjuhës, të gjitha shkencat janë të detyruara të rimarrin frazat gjuhës shqipe, se duhet ta dini që fjala gjenetik që e kanë marrë nga fundi shkencën botërore vjen nga fjala gjen. Dhe fjala gjen ka lidhje me fjalën gjë të shqipes, diçka që ekziston, diçka e gjallë. Dhe sfundi gjej rastin t'ju falenderoj për atë që patët kurajo të më dëgjoni, sepse nga njëherë edhe i komplikoj gjërat, dhe po ja kaloj fjalën drejtuesve të konferencës. Shumë faleminderit zoti Nikolla, profesor, për kumtesën tuaj, gjithmonë fakte interesante, mendime interesante dhe një kontribut me shumë vlerë. Mirë, po shikoj që kemi më shumë se 4 orë në këtë forum, simpozium shkencor, dhe kemi dëgjuar prezantime shumë interesante, pikpamje, analizat vlefshme. Unë gjej rastin t'ju falenderoj sinqerisht për angazhimin dhe vëmendjen tuaj pranë në përcjelljen e tij. Për fjalën mbyllëse të simpoziumit, jam e nderuar të ftoj profesor Arben Lasku, i cili përfaqëson Qendrën Kulturore Amerikano-Shqiptare, Shqiponja, Arizonës, dhe është edhe një nga organizatorët kryesor të këtij simpoziumi.
Well, dear distinguished guests, we have been listening to very interesting presentations and speeches for more than 4 hours. Can you imagine that? And I would like to take a moment to thank you sincerely for your engagement and attention in following this symposium and making it a success. I have the pleasure now to invite for the closing remarks of this forum, Professor Arben Lascu, representing the Albanian American Cultural Center, Eagle of Arizona, and he is also one of the main organizers of this event. Professor Lascu, the floor is yours. Faleminderit Elira, sinqerisht falenderoj të gjithë ata që ishin prezent në këtë simpozium. Unë ta mbaj shumë shkurt fjalën time, pra a janë shqiptarët përfaqësues të pellazëve. Qëllimi i këtij simpoziumi është që publiku shqiptar të informohet mbi lartësinë e popullit shqiptar dhe gjuhës shqipe, për të rritur ndërgjegjen kombëtare dhe dashurinë për atë tonë Shqipërinë. Simpoziumi i tretë u zhvillua në kohën kur historianët e huaj konkluduan se populli shqiptar është një nga popujt më të vjetër të Europës. Kjo është zbulimi i banesave palafite në linë dhe se gjuha shqipe është një nga gjuhët më të vjetra të Europës që akoma flitet, revista Science. Historianët e huaj dhe shqiptar, duke përdorur metodë shkencore, kanë arritur në këto konkluzion prekosh. Dhe ky simpozium arriti në disa përfundime që mbështesin dhe njerë konkluzionet e mësipërme, por duke i zhvilluar ato edhe më tej. Ekziston vazhdimësia pellazge, ilire, arbrore shqiptare. Pra shqiptarët janë pasardhës të pellazgëve. Gjuha shqipe është pellazishtja e folur mbi 8000 vjet më parë në Europë. Me gjuhën shqipe mund të deshifrohet shkrimi Mikenas lineari B. Qytetrimi Mikenas është qytetrim pellazg. Alfabeti i Kadmit është alfabeti pellazg. Alfabeti pellazg është baza e alfabetit grek, latin dhe slav. Civilizimi helen trashëgoi gjuhën, kulturën dhe mitologjinë e civilizimit pellazg. Emri i lirë është emërtim i popullatës pellazge nga helenët dhe romakët, pra ilirët janë pellazgët e lashtë. Lufta e Trojës ishte një luftë midis fiseve pellazge. Iliada dhe Odiseja ishin poema epike të traditës gojore pellazge. Popullata pellazge mund të jetë shumë e vjetër se mijëra vjeçare, ndoshta më shumë se 10 mijëra vjeçare. Emri shqiptar është emër shumë i vjetër se sa që i atribuohet për kohën e Skënderbeut. Emri shqiptar është i lidhur me simbolin e shqiponjës, një nga simbolet më të vjetra në historinë botërore. Emrat pellazg, ilir, arbër, shqiptar janë të lidhur me mitin e krijimit. Pellazgët, pra ilirët, ishin autokton në tokat e tyre. Edhe një herë ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen në këtë simpozium dhe miru pafshim në aktivitetet e tjera të diasporës shqiptare në Amerikë. Fjala mbyllëse për Elirën. Shumë faleminderit profesor Lascu për fjalën tuaj ose themi konkluzionet e këtij forumi. Jemi në përfundim të këtij simpoziumi shumë interesant mbi rrënjët shqiptare, një udhtim në fakt i jashtëzakonshëm në historinë e gjuhës dhe kulturës shqiptare. Shumë faleminderit për vëmendjen dhe pjesëmarrjen tuaj. Profesor Arëf, profesor Joseph, profesor Nikola, zonja Brinja, profesor Eshdemi, profesor Shkocaqi, profesor Dima, Zoti Shuke dhe profesora Bazaj, prezantime të shkëlqyera dhe pikpamje, analiza vërtet me shumë vlerë. Ishte një kënaqësi t'ju kishim të gjithëve në këtë forum. Një falënderim i veçantë për organizatorët e këtij forumi, ata që janë mbas kuintave, pa angazhimin, këmbguljen dhe durimin të cilëve nuk do të kishim një event kaq të suksesshëm sot. We are at the end of our event, this very interesting symposium on the historical Albanian roots and this incredible journey of our language and culture. Thank you all for your attention and participation. Great to have you all here. Special thanks to the organizers of this event. Without their engagement and passions, the success of this symposium would have not been possible. Looking forward to the next events and wishing you all a great day or evening ahead. Shumë faleminderit të gjithëve për vëmendjen tuaj dhe për mua ishte shumë kënaqësi të isha me ju sot dhe të moderoja këtë event. Shumë faleminderit Elira, shumë faleminderit gjithë profesorëve dhe ka qenë një udhtim në këtë. Mundësia për të komunikuar dhe të gjitha. Faleminderit profesor Joseph, faleminderit edhe të gjithë profesorët. Miru pafshim të gjithëve, faleminderit shumë.
Mirupafshim, ditë mbar. Mundet, faleminderit, mund ta mbyllim